Bardzo dobrze. Tenderuar qytetarët dhe qytetare, të nderuar qytetarët e Ulqinit, të nderuar mjetet e informimit, të nderuar zotërinë në kryetar. Hapi mbledhjen e dytë të seancës së parë të rregullt të Kuvendit të Komunës së Ulqinit. Me këtë rendite, mendoj që përkthyesi jashtë, unë po lexoj vetëm në gjuhë shqipe, kështu që përkthyesi jashtë ta përkthejnë dhe e ka se cili proces verbal në kohën në gjuhë malazeze. Dhe me tonë, eci, miratimi proces verbalin nga mbledhja e parë e seancës së parë të rregullt në Kuvendit të Komunës së Ulqinit të mbajtur me 15/3/17/3/2021. Pyetjet dhe përgjigjet e këshilltarëve. D. Propozim vendimi për emërimin e kryetarit dhe anëtarëve të këshillit për zgjedhje dhe emërime. 3. Propozim vendimi për emërimin e kryetarit dhe anëtarëve të këshillit për statut dhe dispozita. 4. Propozim vendimi për emërimin e kryetarit dhe anëtarëve të këshillit për financa, ekonomi dhe zhvillim. 5. Propozim vendimi për emërimin e kryetarit dhe anëtarëve të këshillit për planifikim të hapësirës dhe vendimtari komunale banesore. Propozim vendimi për emërimin e kryetarit dhe anëtarëve të këshillit për vendimtari shoqërore. Propozim vendimi për emërimin e kryetarit dhe anëtarëve të këshillit për bashkëpunim ndërkomunal dhe ndërkombëtar. Propozim vendimi për emërimin e kryetarit dhe anëtarëve të forumit për dhënien e propozimeve të emërimit të lagjeve, rrugëve, sheshave dhe institucioneve. Propozim vendimi për emërimin e forumit për mbrojtjen e mjedisit. Propozim vendimi për emërimin e forumit për artin bashkohor, trashëgiminë materiale dhe jo materiale kulturore. Propozim vendimi për emërimin e forumit për bashkëpunim ndërmjet qeverisjeve lokale dhe OJQ-ve. Propozim vendimi për emërimin e forumit për bashkëpunim me diasporën. Propozim vendimi për emërimin e forumit për menjohje publike të Komunës së Ulqinit. 14. Propozim vendimi për emërimin e forumit për parashtresa dhe ankesat të qytetarëve. 15. Propozim vendimi për emërimin e forumit për të drejtat e personave me aftësi të kufizuar. 16. Vendimi për emërimin e forumit për barazinë gjinore dhe drejtat pakicave. 17. Vendimi për emërimin e forumit për komunikacion lokal. 18. Propozim vendimi për emërimin e këshillave të cilat marrin pjesë në vendin e kurorës. 19. Shqyrtimi i iniciativës të klubit shqiptarëve të forcës së lidhur të forcës në lidhje me hulumtimin në afërsi të Ulqinit. 20. Shqyrtimi i iniciativës së klubit shqiptarëve të socialdemokratëve për shpalljen e rrugës DR Dr. Arnold von Harfi, i cilat shtrihet nga ish hoteli Galebi deri te hoteli Albatros, zonë këmësore. Dhe me thonë që ta janë pikat e rendit ditës të cilat në kolegiumin e mbajtur të me kryetarët e klubeve jemi dakordu. Ne kemi obligim edhe ligjor, por me ndryshimin e statutit edhe rregullores, ne kemi obligim që të zgjedhim trupat e kuvendit. Për arsye se në rregullore trupat e kuvendit kanë ndryshuar numrin, janë prej 9 ka 7, 7, 5, kështu që domethënë jemi të obliguar të bëjmë këtë. Tani mendoj diskutimin rreth ka dikush me shtu në rendin e ditës. A ka propozime? Apo jeni dakord me këtë? Basi që dy propozime, eh? Për renditën, po normal. Vesh për shtu. Dhe me thonë qësë, a ka jeni pajtohni me këtë renditës? Unë kam me propozu, po jam të vetë ju me pare. Ju jeni ma parë sa unë. Unë se jam të jam të ullhesë të ja. Urna. Leonora Shata. Kam dashë vetëm me kërku me më largu prej forumeve edhe komisioneve ku më keni bu. Me më largu, se e kam pa që ma keni bu e mërin tem, në forum për artë, edhe në forum për barazi gjinore dhe të drejtave të pakicave. Nuk kam qef me qenë në forum. Antar, nuk kam qef me qenë, vetëm aty... Jo, s'kam dhënë vrejtje, unë e kam pa që jam në letër, unë s'kam kërku me më vunë forum. Ja, e kam thënë, që përloj, pëse s'm keni vunë diaspor, se nuk kam kërku...
Leonor nuk e thjesht thjesht në forume. Unë vetëm këtu ku kam qenë gjithmonë për venjen e kunorave, për këtë unë vëshë kam pa emri, në dilë kush ma ka vukën, thanë, sepse në këtë kuvent mu më janë shkel drejtate pakicave, shkel kushtetuta malit zi, po drejta e përdorimit shkrimeve nga deputeti Luis Shkreli më janë shkel drejtat të veçanta, po se në manjinska prava su meni zgazhena, urozhena o strane pri anës deputeti Luis Shkreli, shu që kërkej me më lërgu, sepse unë nuk du me qenë pjesë aty ku shkelen drejtat e pakicave. Vetëm aty ku jam për kunora, jam. Kërë orë po. Tani, dikush tjetër, lidhe me rendin e ditës, atëherë, që se nuk ka urno, në të Sulbegu. Të dërërë këshiltare dhe këshiltare, të dërërë kryetarë kuvendit. Morë fjallën, për ekspartit ju drejtojmë juve, si kryetar të kuvendit, edhe i cili është, si të gjithë ne, po së qërështë ju, të detyrumun të aprovom regulorin cilën e kemi të aprovom nenet e regulorës cilën e kemi aprovu këto. Dhe me thanë që sot kemi marë dje, në fakt, kemi marë thirjen për këtë kuvend, me disa pik, në konkretisht me 20 pik të rendit ditës. Unë jam quë që të thanë se këto pik rendit ditës nuk i përmbushin kushtet saj përket kësaj regulores. Të gjithë pikët, duke pas parasysh rëndësinë e këtyre pikëve, edhe rëndësinë cilën e kanë këta komisione, cilën duhet të formohen mbas rregullores së re, cila është dashur edhe më herët, ju thras në nenin 36, i cili thotë propozimin e listës së kandidatëve për kryetar dhe antar të këshillit, zgjedhja e kryetarit dhe antarëve të trupave punuës bëhet në bazë të listës kandidatëve. Unë si këshilltar nuk kam pas asnjë farë liste, as që kam qenë informuar me asnjë farë liste. Lista kandidatëve përmban emrin dhe mbiemrin e kandidatit për kryetar dhe aq antar sa zgjidhen. Domethënë që neni 36, propozimin e listës së kandidatëve për kryetar dhe antar të këshillit për zgjedhje dhe emërime e parashtron kryetari i kuvendit në bazë të propozimit të klubave të këshiltarve. Une, si që dini, Partia Social-Demokrate dhe Partia Boshnjakëve është ka një klub teknik. Nësë kemi fitu, unë jam konsultua dhe me kolegun Muamerin, nësë kemi fitu asnjë farë thirje për me propozu emnat për këshile, kështu që nuk është e udhës që kërkush, si që kam fitu informatën, nuk është e udhës që kërkush të na vejnë në për komisione ose të na hek për komisione, të vendos në emër tonë. Mendoj se ju si kryetar kuvendit, në basa saj se në që keni thanë kur jeni zgjedhë, mendoj se ju duoni të shkoni të fuqizoni këtë kuvend, e ju të shfuqizoni, mendoj se këtu trupat punuës kajnë rolin shumë rëndësishëm për këtë kuvend, edhe ashtë dashi të konsultohen, ose në fakt të nërohet këneni i regulores. Sa i përket dy pikave tjera, mund të shfuqizoj rastin edhe tesh, ka një interesim edhe një rëndësi shumë të posaçme, këtë që e ka dorëzu Forca Re Demokratike, pita instrazhiva e nafte u blizini Ulcia, i donit i Zaklucke, edhe
Partia e Socialdemokratët e kuptoi rëndësin si iniciativa, por mendoj se janë dashtë ekzekutivi të përpiloj vendimin, sidomos në këtë pikën e socialdemokratëve që të përpiloj përfundimin ose vendimin që kja pikë të fitoj formën e vetë për cilën na kena me vendosë sot këto. Faleminderit. Unë kam majtë dy mledhje, një mledhje kam majtë me shumitën e rej parlamentare, ku i kanë propozu vetë. Shumitën e rej parlamentare ka propozu vetë, edhe kryetarin edhe antarë, kam propozu në kërkes, kam dërhyrën e sërko, edhe me gjithë se jam mëllon një politikës. Tre janë lanë opozitës, e lata i kanë caku vetë, dhe më një këtë dime, janë caktu të mëndë si bas ligjit, se cilja klub i këshiltarëve ka pas drejt me propozu dhe ka propozu në mledhje. Për në serin, më gjenë keqë, kam mujtë me të thirë, ku më gjethon me të thirë Muhammeri, nuk kam thirë Muhammeri, dhe kështu që nuk këni qenë, me pa di që kanë ndodhë kjo punë që me të jashtë këshilë, që unë se kam drejt atë punë sa i përket opozitët, nëse të jeshtë i sigurët, unë të kam thonë dhe kështu, nuk kam drejt, kështu që ma në fund kena intervenu, njështë sa kena mujtë dhe me thonë që ti me kenë pjesë e këshilëve. Dhe me thonë socialdemokratët, dhe kam fjallën për socialdemokratët, dhe me thonë nuk qëndrojnë drejtë e ndaj meje, se unë jam shumë principjelë dhe jam shumë i drejtë për drejtë, që nuk kam qie kërkuj të hi atë jacaktoj njerëzit të cilët kojnë me marë pjesë në këshila apo në forume, a ku të në tjeshi sigur. Por me qenë se si qenë ledhje nuk ke informacion, atër nuk kam shka, nuk të janë shka të polimizoj, por vazhdojmë që se kedi shka tjetër, kja ishte vërteta që ta thamë që shtë se ashtë, që thamë të themë. Urna, s'ka problem, po, urna. Nëse vetë lutëm si kolegë, shkort. Nuk është qëllimi të zvarritet kjo gja, por është qëllimi që të nderohet edhe që të aprovohet nenet e regulores. Në qofë që e ministrë në këtë gja që duhet regulore minjesh, atëherë është pa neve, bani këtë punë. Dhe më thanë që nësë kena marë asë një farse shkrese për me formu këta këshile. Nuk di kush i ka thanë cilës opozit e s'ku i ka thanë që ata ka invendos në emën tonë. Une këtë të thamë si një subjekt politik cilin është këto e cilin e ka zgjedhë populli, dhe me thanë unë jam konsultua dhe me Muhammedin i cili ka qenë pjesë e kolegiumit, sa ashtu kemi marveshjen, dhe me thanë që nuk ka pas as një farse shkrese as që i ka vendos për agja, veç ka në qenë tha të vendoson që ku ishë këtu muën të pytnim, ashtu që më ka thanë mu, dhe me thanë që këta janë edhe e dyta gja për këta vendime është dashtë edhe komisioni për emrime të marë qëndrimin. E? Dysh dashtë me marë qëndrimin. Ta s'ka qëndrim për këta. Ka qëndrim. Do drejtja është me vend se nuk banën të lëshohëm edhe të replikojme dë gjithë. Por komisioni për zgjedhje emërimet dhe më thonë zgjidhet edhe ka me vendosë për ta, nuk vendosë për kërë, dhe më thonë, a është me, gjdo gjojnë atë i veprunë, ku në formë regulore, statutit tjeshe, jo vetë mund, por jam edhe me bashkëpunëtorët e mi, jenë atë punu në atë që gjdo gjojnë të shkojnë si të mëllojnë basë të regulores. Por në agronë. Faleminderit, kryetar. Të ndëruar kolegë dhe kolegë këshilltarë. Sa i përket rendit ditës, mënyrë procedurale dola, për të thonë që para që të hedhim votim rendin e ditës, të bom një renditje tjetër, për arsye se pika 2 është zgjedhja e komisionit për zgjedhje dhe emrime, dhe kjo komision me njëherë si zgjidhet do të bëjmë zgjedhje për zgjedhje në trupa dhe tjerë. Do më thonë që këto kryetari këti komisionit nuk është, mësaj që të bom një renditje tjetër, në pikë që në saj përket iniciativës forcë, të kalojë dikon pikën e dytë edhe shqyrtimin e kërkesës e klubit e SD-së.
Mandajt vazhdojnë si pika e tretë, zgjedhjet të komisionit për emërime dhe me radhë pika tjera. Gjësa të vinë kryetari komisionit për zgjedhje dhe emërime. Që vazhdojmë me mbledhje. Faleminderit. Unë pyes këshilltarët. Këta janë mbi gjithë neve. Edhe ata janë nuk mundna me kërkush me ndërhyj mendimin e tyre. Në çështë se ta janë dakord me propozimin e agronit interesat se me drejtë masi që komisioni për zgjedhje dhe emërime interesat mrin e Luizi, dhe me thonë, na nuk mund të bëjmë kur gjanda, mund të dy pika të diskutojmë që se jeni dakord për platformen e forës rejtë demokratike, edhe mund të diskutojmë edhe për propozimin e socialdemokratëve për me shpallë prej të Kalevit drejt albatrosit zonë shëtitore, që kemi kënë gjithë pro, dhe më thonë, edhe për propozimin e forës rejtë demokratike, edhe për propozimin e socialdemokratëve. Na kemi marrë disa që thallë në asetë shumë dhe qëndrime, a kupton se si ka me shkua e rrjell, por me gjitha te, në bashkëpunim, u lutëm ju të mjetëve të informimin. E, kemi marrë dhe na datë në qëndrimi, por me gjitha te, na do t'i marrëm qëndrimet bashkëto, se si duhet shkoj. Jeni ju, a jeni në dakord që dy pikat e rendit të diskutë të një gja. Kaj një herë, për një herë, na duhet të votohet rendit ditës. Të është problemi. Të është problemi. Dhe do të rëndi ditë dhe mëndaj në mundë në me shku. Unë kam drejt të rëndis, ju të mund të propozojnë, unë i rëndis atë ku thetë kryetari i komendit, por me gjitha ta unë ju ndigjoj juve, ju jeni shumitë dhe juve ndigjoj. Por, unë e kam një propozim të ashti, gjose jeni ju dakord me mund. E besaj që unë kam një iniciativë të propozim të uhecës shumit që është ashtë në kuvendin e komunës e Ulqinit, që kërkojnë që sekretarin e kuvendit të shkarkohet e të zhidhet sekretari i ri i kuvendit prej shumitës së re që uhecë në kuvendin komunal të Ulqinit. Edhe unë propozoj, që së jeni dakord me ashti në rend të ditës, dhe me thonë para propozimet forësë dhe të SDS, për asy që qkoj një, kur zjelët e mërimet e kryin krejto procedura. E mandaj mund të veçpak, edhe kështo. Neve në karë kërkesa, në kovën, edhe zdo herë, unë e di, me gjithë se jam jurist e një ligjin, i një punt, me gjithë se kam edhe përvojtu, por iniciativa e shumitës së re është e tillë edhe nuk mund të bëjmë kur fa ndryshimi. Tash mund vjen keq që ndodhin këta zëra, por koalicionet, prishet e koalicionet, dalja për koalicionet tash sa ku një shtu ndodhin. Për atë, unë kam edhe këtu, ja kam dorëzu unë, me gjithë se me kërkesën e koalicionet qeverisës, ja kam dorëzu dhe me thonë Shilët për zjelë e emrime. Dhe me thonë, është shkarkimi i sekretarit të kuvendit aktual edhe emrimi i sekretarit të ri nga shumica e re parlamentare në Komunë Ulqinit. E, janë dy pika. Dhe me thonë, është shkarkimi i sekretarit edhe dhe me thonë edhe emrimi i sekretarit të ri të kuvendit të Komunës Ulqinit. Keni fjallin, kur donë diskutojë dhe të rendit ditës, se në duhet të aprovojme në ditës, më thë shkojmë me propozimin e agronit për platformen edhe për propozimin e SDS. Shumë regullë, propozimin shumë, nuk ka problem për në renditje. Urna i ditë. Të ndëruara këshilltare dhe këshilltar, ndëruari kryetar i kuvendit, ndëruari sekretar dhe përfaqësues të ekzekutivit, habit dhe drama po fillon këtu çka duket, po e para punës unë nuk di se nga t'ja filloj. A është kjo diskutimi imi për rendin e ditës apo është procedural? Ndëruari kryetar i kuvendit duhet ju të rregjë vëmendjen që në 1968 të këtij rregullores e keni obligim për na dërguar materiali në kohë.
dhe thot, përjashtimisht materiali për rendin e ditës të propozuar mund të dorëzohet brenda një periudhe më të shkurtër ose në vetë seancë me arsyetim të shkruar për atë nga ana propozuesit. Kjo është e para. E dyta, kush është kjo ligji njeh propozuesin, i cili për shkarkim dhe emrim të sekretarit jeni ju. Ju lutem të thot, flasim me terma të qarta. Kush është propozuesi, kush është ky, kush është ai, edhe të qemi, si thon asaj, që mos të futemi në këto debatet. Kam frikë i nderuar i kryetari i kuvendit që po futemi në vitet e 90-ta bile dhe më herët, kur përveç gjyqeve që janë marrë me punë civile dhe gjyqeve që janë marrë me punë penale, kemi pas gjyqe ushtarake dhe gjyqe politike. Dhe ju këtu më duket se i keni kap edhe po përzini drejtsinë sot, me zishë po presë të shofë se si do vijoj me gjatë kjo. Unë përpozoj që nuk ka asnjë kusht ose para kusht ligjor dhe regulore për të mbajt kuvendin me këto pika përveç dy pikët e fundit. Faleminderit. Do në dikush të marrë fjallën me rendin e ditës? Sabri? Unë në Sabri, dhe. I nderuar kryetari i kuvendit, të nderuar koleg, qytetar të nderuar. Unë nuk do flas në gjuhën e ashpër që them që jeni duke shkel rregulloren sepse ndoshta nuk keni pas kohë dhe me lezuar rregulloren sepse jeni në funksion tash i ri dhe ju falet ajo gjë. Po më habit fakti që në nenin 42 të rregullores ne kemi pasur kolegiumin dhe në kolegium kemi rënë gjithë dakord për rendin e ditës i cilit ka të bëjë me 20 pika, cilat i ki lexuar dhe i ki propozuar kuvendit për miratim. Dhe në nenin 42 të rregullores thot: Kolegium Presjednika Skupštine utvrđuje termin sazivanje i održavanje sjednice Skupštine i predlog dnevnog reda sjednice. Në kolegium janë propozuar gjitha këto pika dhe pavarësisht se nuk deshte të hynë për procedur, një pika rendit ditës ishtë dashtë të jenë dhe ajo dhe ishtë dashtë të jenë këshili për zgjedhje e emrime, në cilën se cili klub apo këshiltar, pavarësisht se është një këshiltar nga opozita, të propozoj emrat dhe jo të bëhet lista e gatshme në për zyre her pozit, her opozit, po të propozohet se cili klub emrat edhe të plotësohen gjitha trupat punus cilat janë si nga ana e kuvendit, ashtu edhe nga ana e forumeve që mund jetë edhe intelektual të panvarur. Nuk ka kur gjatë keqë që të propozoni edhe në seancë, por mendoj që nuk mund të kamufloni në përmjet shumicës parlamentare. Kur mos e përdorni termin shumicë parlamentare sa i përket mandatit sekretarit kuvendit. Një personi cili është përgjegjës për këtë punë jeni ju. Ligji ju përcaktan qartë, neni pastat i ligjit për veçëvërisje lokale. Gjitha gjërat duhet i marrni në barën ju. Edhe ju jeni ai cili keni më marr gjitha prej fillim e deri në fund sa i përket mandatit të sekretarit kuvendit, sepse mandati i sekretarit kuvendit është materie e ligjit, është i zgjellur me mandat 5 vjeçar, arsyeja pse është zgjellur me mandat 5 vjeçar është zgjellur sepse mos të kenë kurrë vakum kuvendi. Kuvendi i ka mandatin 4 vjeqar, sekretari e ka 5 vjeqar, që një vjet gjithmonë mos me pasë të bakum. Vetëm një këtë ju kishe lutë, dhe më thonë, mos e mani si shumicë parlamentare dhe tiri në emën shumicë parlamentare, se ligji nuk e një shumicë parlamentare, ligji e një juve. Se si do një me vepru mandej, ishtë që ishtë e juj, vetëm po thamë si mani personalisht jo, mos e mani me shumicë parlamentare. Të pravim në avu. Ka di kusht tjetër qalen? Ne, la oqesh? Ne, la oqesh? Ne, dobro. Falende, ndigjoni. Mbasit që jam kryetari kuvendit dhe mbasit që jam edhe unë i politikës,
edhe i politikët pak shumë të gjatë, nuk këshilltarët kuan drejt mendojnë, kuan drejt me logjikën e tyre edhe me ligjë, shumë drejt. Por sa njahun, çdo herë, me formimin e shumicës së re parlamentare, është ndru edhe kryetari i kuvendit edhe sekretari, ata shkojnë komplet. 30 vjet kam politikë, tash me ligj vetë lutem ta përfundoj. Mbien këtë po komunikojmë këtu po. Edhe është ndru. Tani shumica e re parlamentare unë kam dhënë në hyj në ato çka thet ligji ta të shkruaj për njeriu se sekretarin aktual gjëra të cilat që kam drejt ta shkarkoj, unë s'du ta bëj atë, por kam shkuar atë çka është kërkesa shumicës së re parlamentare. Shumicën e re parlamentare, zotria, shokujim, si e zavënsoj sa të Ilir Çapuni, me dërhjekin e ti, me tërhjekin e forës re demokratike, i shqyp me prit që edhe sekretari shkan paket. Mu vjen keq kur e tham këte, po përvojen që kam unë, edhe tani bahë në pak mal demokrat, nuk ka në dhejtë to, nuk ka to centralizem, edhe fjalet e centralizmi të unë nuk jetë, se s'kam kënë kur, asë nuk jam. Politika është kjo, sot je, nesës je, të ngritë, tullë, të këna me bëmë. Duhet pajtohemi me, duhet pajtohemi me politikë, mund vjen kesë, unë e kam këtë djali në shmos me djelë të mi, dhe for, them të drejten që gjilla qëndrojnë që thoni i lirë, edhe Sabriu. Një kja është ajo që duhet të kryhet sot. Falinderit, unë. Të nderuar kryetari i kuvendit, të nderuar qytetar, falënderit që e vërtetuat që politika të shkarkon atë sot je, sot si je, etj, etj, që e vërtetuat tezën time që ju keni kthyer, do thot monizmin, fatkeqësisht nga dhunën politike në jetën normale administrative të qytetit. Të nderuari kryetari i kuvendit, janë 2-3 ligje që duhet t'i mësoni përmendësh. Njëri ta është ligji për qeverisjen lokale, në cilin thuhet që sekretari i përgjigjet, mu si ku në kryetari që i përgjigjet kryetarit, sekretari i përgjigjet kryetarit. Dhe ju me këtë, që është në fillim, në mledhjen e parë që po drejtoni, dytë në falni, ju po tërgoni që ju s'kenin kontrolës e s'dinit menagjoni stafin e vetë. Ky është në qëmim, e para. Dhe e dyta, pastaj do flasim për personalitetin e personit, kush është se kënd po shkarkoni. E dyta, unë i thash për materialin, ju s'dit me përmem të regu. Qësh kjo urgjensë që duhet me një copë letër bëreku pa asë një bazë ligjore, ju kunder regulores ta përshpejtoni dhe ta fusë një shtune për dyre edhe dritare shkarkimin e një antarit të stafit. Duhet ju rikujtoj, praksën e mirë në komunën e Tuzit, nuk është ndruar sekretarin nga Partia Demokratike e Socialistëve. Nuk është ndruar. Në komunën e Tivarit, nuk është ndruar sekretarin. Në shumë komunat tjera, nuk është ndruar. Sepse ka bërë punën regull dhe bënë punën regull. Po ju po tërgoni dhunë politike. Ndëruar i kryetari i kuvendit, e tha Sabriu që ju jeni personi përgjegjës dhe ju mbani përgjegjësinë e plot për emrimin dhe për propozimin. Këshilltarët sonte i mbron ligji për votën dhe për fjallën e vend. Juve si përfaqësuesi propozues nuk ju mbron ligji, do mbani tërë përgjegjësinë të kësaj që tani do t'ju them dhe mos u hiqni që nuk e keni ditë. Do të thotë, ju me këtë shkarkim që është puro, jashtë rregullorësh, jashtë ligjor, ju po i bëni dëm komunës. Qëllimisht, sepse para 5 burrave i keni thënë sekretarit, o jep dërheqen me mirë, mos i bëjt dëmë komunës. I keni thënë, o jep dërheqen me mirë, jep dërheqen, mos i bëjt dëmë komunës, për para si jeni emruar kryetar. Po tani duhet ju përkujtoj edhe një gjë tjetër. Kur shkarkohet sekretari i kuvendit? Po i lexoj sërbësh që të marrin vesh gjithë. Ju lutem një minut. Sekretar Skuftine, Razire Shavase, ako ne obavlja, ako ne obavlja ili nesavjes në obavlja poslove u të fërgjën e zakonim i statutu më ofshtine, edhe unë ju pës juve, keni bërë ndonjë proces verbal ju? Keni konstatuar ndonjë shkelje? Ju lutem, këta dokumente, ja bashkan gjitni këti dokumentit këto, edhe pastaj neve mund të flasim. Deri me atëherë, i nderuari kryetar i kuvendit, ju jeni përgjegjës ligjor
dhe pritni pasojat ligjore kundrejt komunës kuptohet materiale, por kundrejt edhe jush penale. Ju falënderit. Faleminderit zotëri Ileza Puni, thirrjen rregullore të punës si pari e theve rregullorin e punës tash është 4 minuta 5 let. Dhe më thonë kur thirrjen e te, edhe kur të ma lexosh mu nenin, lexoj në gjuhë shqipe, se unë jam një shqipen më mirë se gjuhën maleze, edhe këtë duhet ta taksoj. Nuk kam nevojë të më jepsh ligjërata, se nuk jam kam vite, nuk kam nevojë më thonë më dhon ligjërata, unë s'kam nevojë për ligjërata. Unë e di rregulloren, e di tamam. Por kja që kam shkruar unë dhe që kam thonë, kam shkruar në mënyrën më të butë për që kja do të ndodhë. Nuk mund ta mbrosh. Përgjegjësinë time edhe koalicioni i qeverisë e marron. Mos u mërzit për atë. Unë e marr atë, nuk ke nevojë ta mbrosh me dhënien që keni dhënë dorëheqje, i fli për sekretarin me dorëheqje. Lutem. Unë kam 30 vjet. Jemi janë ndru këtu qeverisje e qeverisje. Por s'kam shkuar nga ajo. Po kam shkuar në mënyrë më të drejtë, që djalin mos më asë, me mund të bëjë diçka më mirë. Kryetari i kuvendit ka drejt këtë sekretarin e vet zotri. U lutem. Nda gjon ai di, edhe tira herë i lirë na njihemi, nuk ke nevojë me mësosh që ta lexojmë rregullorin. Rregullorin e di se jam këshilltar 12 vjet. Faleminderit. Urdhoni kush e ka fjalën mendi kush? Urdhno Beçeselaj. U lutem. A ka mundësi për qëtësi, u lutem. Tonë jemi intelektual, në duket më rëvurë, si kështo. Mondi, u lutem, në sërë. Më së tras me emë në tërpër. Lutem, mone qëtësi. Indëruar kryetari i komendit, indëruar kolegë shëtarë dhe shëtare. Sa i përket rendit e ditës, sot këto, ashtu është e vërtet që në kolegium jemi marrë vesh për një këto pika të rendit e ditës. Sot këto me mungesën e këshilltarit Luj Shkeli, dhe më thonë që është kryetari i këshillit për zgjedhje dhe emërime, dhe më thonë zotni kolega Agron Mehmedi ka propozu që në pikën 2 dhe 3 të futet në pika e 19, shërtimin e iniciativës e klubit të shëtarët e forcës së redundikën në lidhe me ullumtimin e naftës në rësit të Ulqinit, dhe pike 20, shërtimin e iniciativës e klubit të këshilltarëve të socialdemokratë për shalën e rrugës Dr. Andor Tharf, e cila është rrjedhë nga ishtë hoteli Gale, drejt hoteli Albatros, zonë e këpsorme. Dësa saj përket pikes të cilin ju e propozoni, zotni kërëtar, mendoj që të lihet në fond, dhe më thonë pikën e 19, mas propozim e dimi për mërimi shëtarve të cilët marën pjesë në vendin e Konores. Sa i përket zotni Ilir Çapuni, juve ju kuptoj drejt, është e vërtet, kërkush nuk ka kur gjak kundër prej sekretari është vendasi jon, as kur gjak, por dhe më thonë duke e ditë që para 3 viteve në këtë vend, ko ishtë sot Arxhes Sulejmani, këni ardhë ju, ka ardhë edhe arditi ka nërudi ke, mas disa mujve ka me andru dikosh edhe tjetrin e muet e gjithë. Dhe me thanë, gjithë morë me ndrimin e pushteteve ka ndollë të punë. Kur ka ardhë, para disa viteve, kur kënë ardhë pushtet, nga kena thyu dhe dertë e organizatës e turistike. I kena jadhë për jashta, e set janë bët damet, matë mëdhaja janë bët në të ku, me miliona. E nuk bët dam me një sekretar. Do vi, kanë ardhë, dhe me thanë, sa për këtë asaj punë, për milionat, damet, matë mëlaja, nuk i këna bënë, po i këj bënë ti. Se cilin kam e alon fjallën, lutën për qëtësi. Ju lutën, zotri, shilëtharë. Unë e mendoj, ullu, fatë alon fjallën, s'ka më da. Ju lutëm, nuk du qëtësi, nuk kam kur gjanë, po i du qëtësi, jeni të folë, jeni me tjetën, që se jo, jeni të lodhë në ndërpresim seancën e vërdhëm një kur tjetër. Treguni që keni freski e lafësi të vërdojmë seancën. Në që se jo, një teshë ndërpresim, vërdojmë i di tjetër. Më lutëm, të kemi kujtes, pak, edhe i lirë, të japë fjallën 3 minuta, urna. Më ndërë po Jasmina. Këshilltarë dhe këshilltarë.
duhet gjithmonë t'ju rikujtoj përsëri ligjin, edhe qytetarë të nderuar. Secili në punës dhe propozues dhe ai person përgjegjës, që është kryetari i kuvendit në këtë rast, jo ju këshilltarët, mbajnë përgjegjësi bile me pronën e vet. Kanë kaluar ato kohra që komuna ka qenë më inerte. Kanë kaluar ato kohra kur ke mundur për ndej në koltukun grizli, pa të marrë frymë mas shpine luani i drejtësis. Faleminderit zotëri Ilir Shapuni. Urdhoni Jasmina. Në zefe, këtë shjallin falë. Ka e problem. Vetëm shkom me rendë. Nuk ka problem. Se cili ka me jallon fjallin, po regulloren, ju lutem, mësiti për regulloren, a theni vetë regulloren. Nuk ka. Urdhoni. Përshëndetje të nderuar këshilltar dhe këshilltare, përshëndetje i nderuar i kryetar. Unë mora fjallën duke pas fillimin e fillimit të kësaj seance dhe me ju thanë të drejtën paka shumë edhe e kam pritë që do të ndodhin këto, se gjithmonë kemi kësi rastesh kur jemi ne të tjerët në pytje, ekzistojnë mos marveshtje, mos pajtime, ligji nuk zbatohet e të tjere të tjere. Unë personalisht nuk kam kundër askujt. Po nëse dalim nga koalicioni, një praktik deri tash ka qenë që edhe njerëzit me funksione kanë shku me atë politikë. Dhe me thanë, edhe ato janë larguaj që vjen me anë politikës, largohet kur largohet edhe politika. Duhet kujtoj edhe diçka tjetër, po ju kujtoj vitin 2011, ku për ju të nderuar këshilltar dhe kolegë, nuk ka ekzistuar as ligji, as ma ligji. Po e keni pas si me pas fshiz, kënë komunë s'keni lanë që ka kanë qenë kundështarët e juj. Ty ju hedhë për pjetë, e ty ju për shëndetë, e ty ju naqë, e ty ju dashtë, zotë të zotë sa gëzimi e sa hareja. E kolegët e juj, me cilët keni nëjë në të njajtat banka, deri ma ditë, ka i metë në rrugë të madhe. Pa pyta as kush, a kanë bukë, a kanë me pagu, qëka kanë pas me pagu, për të këna që në zemra mal ju ishba. Bile, në këtë, ka shohë sot, as njërin nga ne nuk zohet që dikush duhet të largohet. Unë e para jo. E shpresoj që edhe kjo shumit sot me ndonë kështu si onë. Nuk jemi të gëzuar që dikush do të largohet, larga saj. Por duhet kuptojmë dhe mos t'i marim gjanat personalisht. Ta lam anash politikën dhe anash pjesën tjetër të jetës. Duhet të jemi real, edhe duhet i prahon e di që njeri u mësot me të mira, mësot me jetën e bukur, me gjdo gjë, po ekziston edhe ajo ana tjetër. Unë për veti, gjdo gjë që kam arrit në jetë, as një gjë sa kam arrit qëll, as me lehtësim, gjithë shka me shumë vështërsi. Dhe kam pranu edhe disvata, po i jam gëzu edhe arritjeve, dvogla ato që ka kam arrit. Kështu që mos e bani tash këte dram, edhe mos të bani në këto ku me ditë se qka, tash në dalin gjitha ligjet e drejtat e obducmanat e qka pa dion e qka, e kur kena qenë anë pytje, ka qenë mase normale, gëzim ka pas ulqini, e ja komuna, ulqini ish gëzu. Ka që kisha për sa herë. Nazifi ka rëgu fjallin, falni, meren, meren. Urno, dëri. Ndëruar i kryetar, të ndëruar këshqiptar, po shtoni odborici, është qartë. Sotni, kryetari Haxhi Sulejmani ka nisë iniciativin për shkarkimin e sekretarit të kuvendit.
neni 54 i ligjit për vetëqeverisje lokale e përcakton mënyrën pse një sekretar, dhe më thanë pse një sekretar në emën e mbiemën mund të shkarkohet. Dhe më thanë që ose ka bërë një keshpëdorim, e duhet me dhanë arsyetimin për këtë. Në që ose vjen deri ke shkarkimi sekretarit, do t'i bëhet dëm komunës Ulqinit. Saj sekretar është i pranumun me konkurs, sekretari i kuvendit është profesionist. Edhe ku janë caktumë në kushtet, në shfarë njëre mund për mund zgjedhë. Ashtë hapë konkursi, ashtë pareqit, ashtë i zgjedhën me mandat 4 vjeqarë, 5 vjeqarë, 5 vjeqarë. Në që ose kështë shkarkohet në këtë njërë, bahet dami bugjeti komunës, se sekretari kam i fitu e ta mjetët, dhe me thanë, në basë të ankesës e ti. Për e të rësy, ma mirë ashtë që të shtyhet kjo pikë, mos të vetë kjo pikë në rëndite, të shofim në periudhën e ashme, edhe atëherën të vendoset ma vonë. Kë është një, edhe dyta, këtë në gjuhë malezeza kanë fitu une, në të dyjet, e nesër, po ka banë vetëmin, nuk ka lidhje, kjo është dashë të vindë, me thanë, pas me ditë para, kuvendi kur nejnë e tërhek prej pozitës ka qenë me 15 mars prej datës 15 marsi deri sot nësë kena fitu asë një pik për rëndite asë një pik së kena fitu dje kena fitu një këtë material që e kena sotu shikoni regulorin që ose nuk doani me respektu regulorin atëherën ta anullom bin vendimi që regulorja ma këtu këna nuk është në fuqi. Ja, një diskutim dhe shta lidhje me këte, me iniciativën për sekretar. Që e kini? Oke. Dhe me thanë, unë menoj që qyteti Ulqinit ka nevoj për një sekretar si Ardit Ceka, nuk do të përkrah këtë iniciativë për largimin, jo që janë ba ndë një shkelje ligjore, po menoj që është një djalë të për me kvalitetet në alta. E njafë si student, ka qenë një student i dalumon, edhe menoj që komuna Ulqinit ka nevoj për një njeri si kë. Unë sincerisht nuk e di shka kërken këmë partit juj, po mënoj që dhe jonë zlato, isë në bujde miskrena, mislim dhe jonë zlato u vashë parti. Jedina svetla tačka u vashë parti Jardi Ceka. Zato ja ne që to dhe përdërgjim, ishtë me te duhet më krenu Ulqini. Që mos mina për tensionet debatit se po shofë që pas kënë bëhë damet mlaja dhe ma heret se unë pavarësisht nuk kam kënë atë kohë edhe fatkesisë, si me thonë edhe nuk di dhe që ka nëllë, jam shkarku dhe si nga rëku, po tu jam të në herë kur delë me folë në njërë profesionale si jurist si më të kanë me folë. A mund në në me enalë këtë punë, as mund në me enalë në kena pas diskutime dhe ma heret. Ju e një dëshmitarë që nëmën partijës demokratike keni mërit me shkarku dhe kërëtajnë e këshilit dhejtu së atje. Edhe kur i mushet ju mendja medalë të, s'ka gjënë si ju lërganë edhe e qorin dhe në fundë edhe besaj si edhe për sekretajnë njëjtin mënyrë keni me vëpru që keni me quat që ka duhet me qathojnë ata kërëtarët e partijëve me qunë në vendin e duhur. Ashtu funksiononi. Por mirësht dhe më hanë mjë tërhek vrejtjen edhe mjë folë për pasojat që muon më ardhë si rezultat i ndërpremjes mandatit një funksioneri. Tjetër e gjanë kur është ushtrues të tyret, mundën me kenë ata dame shumë atë vogla, po a i këshëtar cilin i njëtu e largu sëtë me shkarkim, a i sekretar kushtan 50.000 euro bugjetit Komunës Ulqinit. Nëse këta 50.000 euro mendonim ju hek qytetarve vetëm për teke ka pas forma edhe më të buta, edhe më të mira se si mu zgjidh kjo problem, doni me e bëmë mënyrë të lundshme, kallëzoni qytetarve si doni me e bëmë mënyrë të lundshme. Sekretari mund të punësojë në shërbim kuvendit, edhe mund të më mëru sekretari tjetër
cilin është propozu nga shumica parlamentare. Duhet me përkra, është propozu, po mund mundësu edhe mund mos u bë dami buxhetit të Komunës Ulqinit. Nëse e shikan moralisht këtë si e thallë Jasmina, nëse flet për me moral, a kja është mënyrë lundshme që duhet mi kozu qytetarëve si jetë u bën në mënyrë lundshme? Për me e shkarku, kaq. Përshëndetje, të nderuar këshilltarë dhe këshilltare, të nderuar kryetari i kuvendit, zotri Cungu. Deshte juve t'ju jap një përgjigje, dhe me thanë, pa më qudet vetë fakti, si ju pa keni kasa vetë, dhe me thanë, komunin, ku vetë me ardhen t'ju në pushtet, ju vetë keni qenej si i keni ullë, dhe me thanë, rogat 10-5%, edhe këshu që i keni ba direkt dëmë komunës, po sa qërish, dhe me thanë, dërmarjeve me këshilla si kanë qenë njështë, ku ala janë, dhe me thanë, në përgjyqe, si kanë marrë një pjesë pareve, por kushpadje dhe sa janë borxhe, dhe me thanë, që kemi pas bashkë, dhe me thanë, edhe me miliona. Kështu që i pëmqytit, vetë fakti, si ju pa qoni, dhe me thanë, e pa flitni për këgja. Faleminderit. Unë besoj se me ardhen teme në postin e kryetarit komunës ka fillu zhvillimi komunës Ulqinit, ka fillu identifikimi i obligimeve të cilit ju i keni grumbullu, edhe kanë shku dhe 20 milion euro. Atëherën ka qenë periudha kur keni dyfishu numrin e punëtorve në nivel komunës Ulqinit, keni dyfishu rrogat pa asnjë farbaze, edhe keni ba obligimet me të cilat ala së të këtë ditë merët ke komunë. Edhe kanë mu dashë ndoshtë 10 vite tjera që përmi të i kalu ata borxhet të cilë dy keni bërë. Të gjitha këto janë të dokumentumëna. Dhe më thanë, obligimet edhe heksinat kanë fillu në periudhën juaj. Të gjitha ato që kena thanë, me 2011, të gjitha kene mjë përsrit një ka një që ose kene me folë ma. Lidhe me këta. Kështu që me ne ka fillu, ka ardhë plani hapsinor se keni në shkru aprovimin e planit të psinoj për komunën Ulqinit, e vetë një komunë, në tanë malin e zi, ja ka përcjel drejtën ministris, e ka nështu për 9 muj, që mu kry planit të psinoj komunës Ulqinit, e nuk është kry për 7 vite. 7 vite është në zhvillimi komunës Ulqinit. Një plan detalë urbanistik nuk ka mujtë për mua aprovu. Këta gjane keni bajo. Kështu që të keni qartë se cijet janë punë të juje që i keni bajo. Njëmë situatën, ju me nëzifi jemi ka herë, edhe ju nuk keni nevojë dirë që i tregojën, edhe ja, me nëzifin në bashk, i kena bot dam komunës, kena pas 5-9 kryetar. 5-9 kryetar, koti. Vesh me anë pushtet. Me nëzifin, bashk, të unë këmë kanë koalicion, unë e pranaj, i kena bot organizatë turistike me 100.000 eurosh. Kërkosh ka që fjallë. Edhe tështë, sekretari, ishtë djali mirë, që tha shumë pajtoho, edhe unë kam një respekt shumë të mafë për djali, politika ishtë kjo, një tesh je, një tesh nuk je. Ka krykja pun. Ka marukja pun. Urna 3 minuta, lutëm. Edhe u lutëm, haronat pun. Se unë di shumë ma shumë se dini jo gjithë të. Bashkë me Nazifin, bashkë këdina. Urna, 3 minuta. Po, po. Edhe ke kujdes diskutimin. Në regull, në regull. Hajde. Në me thanë, kur keni arti o zëtëni Cungu, mund kujtoj që kanë qenë studenta në atë vakt dhe që unë prindë vetëmi kursja baj halal që ju kanë votu dhe njëherë një teme. Pri që keni arti, ju e keni shkatru jetën në gjdo të rjot, në Ulqen. Keni qenë direktor i rjevjerës Ulqinit, masi që i keni shita në kapacitetet, e keni plaçkit komplet bugjetin edhe keni ikë në Zvicër. Pasunin e ju e keni arsytu me atë që keni punu një 2 vjetë në Zvicër. Jeni këthy, masi që jeni këthy, tu në premtu që Ulqinin keni mi ba Miami, ju kena votu,
edhe shka kena pa. Mas 3 vjetëve në politik, ju prej 4 milion, keni arrit me ba pasunin 30 milion. Mu, unë se di, si... Eleonora, më bërë dhe në dëgjopa, lutem, mos hynin qështje personale edhe në biznes, të bom politik, u lutem. Mas 3 vjetëve politik, prej 4 milion, keni ba 30 milion. Në biznes. Unë shpresoj që ju, kur ma nuk keni më këthy në Komunë të Ulqinit asi kryetar, edhe komplet keni më zhduk si parti, besoj që Ardi Ceka ka me qenë njëni prej personave që ka me nash, kena me pas një besim, ishala dhe kryetar një di bahet, aq besoj që ish njeri me kvalitet, unë nuk ka me votu në trimin e ti, por për ju personalisht me nëj që e keni shkatru, që s'ka smahet me Komunë të Ulqinit që ka egzistu dhe një kryetar që ka dit në aq mirë profesionale me shkatru Komunën e Ulqinit. Eleonora, më dëgjo. Shpresoj që sa më shpejt keni me i pito. Vetëm pak, një jurja fjallin edhe në Beqës edhe në Zifit. Ndëgjoni, u lutem këshiltarve, sa i përket qëshqish krimit pasurive, e tjona, u lutem më dhirin foltore. Biznesi është diçka tjetër, Leonora, lutem, unë u lheqe me kuvend, unë jam kryetari kuvendit, nuk ka nevoj kështë të hinë bizneset e dikuja edhe në pasurin. I shteti, janë prokurorit, janë gjykatat, edhe u lutem nuk e mbroj në Zifin, por jam të thonë atë pik, merna me politikë, të vendi politikës, urno zëtërinë dhe fësungu. Për punë të mije private, atë janë punë të mije private. Në qosë se te keme ditë, qosë se keme ditë, se fjatë shumë njërë pa ushale këto, edhe replika asë nuk ka kuptim me ty, se edhe herë në kalumën ke folë dhe me thanë pasi fërbaze, për atë arsye dhe gjyqi ka mu marrë më atë punë, se e kam dorëzu shkesën në gjyq, kemi spegu e tjesë që ka është në pytje, ju duhet të mbureni se kompanija jeme ashtë vetë një firmë në listë bardhë në nivel të malit zi, e cila hyë në 1.9% të kompanive në nivel të malit zi. Shtu që duhet të mbureni, e të fletik shtu në mënyrë pa ushale, pa asi farbaze, edhe zje e kuptan të kushma. Faleminderit, Beqin Sele e ka fjallin. Zotni, kryetari Kovendit, sugjeroj që të silni rendi ditë milion fjallë kush e sa e tek, qa ka bo, e tek ka bo, dhe më në ka kry, nuk ban aje që këthejë qa ka bo, dhe më thonë nuk ka kërë gjatë, duhet me shiku për para, që me vazhdu ditën e me qyri që vjen nesër. Sa i përket që tha Sabri Sallaj, normal s'ka qenë atyren në parti, por më zotin Sabri Ali Regja, një këtë poshtet që nga kënë që me nazivin, ka fitu 100.000 euro, me konkurs ka kënë. 4 punëtor ka jelë minir Karamanaga, dhe tala të motorët ka rastën punë, i kanë fitu gjyqet, që anë ullë rogat, i kanë fitu paret, po nësë do më hypë aty në tema, se nga preti qa tjetër, sa i përket për ardhët sjeke, pa të thamë i tonë në sytë pobe në sytë tonëve, ma shumë e duon se ti, me e pa dashti, kishë dhe një pështet. Për moral, ko me e gjithë shpejt të kryetari komendit të Ergjë Sulimani, sa për këtë morali, shpejt ko me e gjithë arditi. Ndej. Falim ndej, ndë gjoni, sa për veshë i moment, më falje, u lutem, tani nuk e lejoj kërke me dalë për endit ditës. Të retesh, këni levis, këni fillu me hyjë dhe në qështje privat, u lutëm atë nuk e lejoj. Atë nuk e lejoj. Në me thonë, ecim në atë politik, që ka ndonë në politik. Uno, Sabri Sale, 3 minuta, Sabru. Indëruar këshiltar, Beqaj, Beqir Selaj, ndoshta nuk kuptan se flasë për kulturë politike dhe mësohet dhe për universitet e shka ish kultura politike. Kur thu, ka bo dame se cili në blogari për punën që ka banë. Edhe ju si njëri kanë 30 vjetë bështet, në apë një blogari për ato 30 vjetë. Jatë ju personalisht 30 vjetë, po qysh se ishë formu partit shqiptare, partit qytetare, se cili në blogari për se cilin pjesë. Edhe ta në herë, si jam drejtu këtu, jam drejtu mënyrë profesionale të i folë të umënu, me folë me në rendit ditës, një kështë si e kërganë edhe kryetari, edhe për të mirët edhe këqijat cilat mullën me qenë.
Nuk jam të folë as për dashni, sa ishtë sekretari asështë. Unë mujmë ju këzullë për vojën time personale, se shka jeni në gjendje ju me bo. Personalisht ju si subjekt. Unë kam punu me kontratë punet në kovend komunal Lucinit. Sekretari për mbrojtën e pasurinë që sot mu ma ka mëllë librezën e punës. Sabri, ki kalu për rendit ditës. Falë, mos të ndigjoj, vesh pak, lëmë me fol, vesh pranoje që ki kalu për rendit ditës. Okej, si mi a spjegu, po tjetër që e pranoj. Ma ka mëllë librezën e punës, pa vërësi si jena edhe familjar, edhe nuk ma ka japë librezën e punës në dorë, po ma ka njësë me posë shpi. Po nuk kem në nështru, kërkuj edhe me rënë gjoj tesh me dalë me vajtu të shtu, si më ka një shpi. E din edhe rastin e përsis lokale, se si janë qullë edhe më ka në shkërku. Nuk kam dalë me qatu edhe me thonë, më ka shkërku, as arditi, ne tonë jenë të bomën profesionalisht, të kriju mund që s'ke në nevoj, a jenë shkërku, jenë ngërku. Jenë të i funë për kulturë politike. Sabri, 3 minuta, u lutem. E kultura politike ka zënë raportin tonë ndaj institucionit. Sabri, 3 minuta, u lutem, pa përfundu koha. Kush e don fjalën? Rreth, u lutem, strikt rreth rendit ditës. Kena fillu me fol edhe ju alone me ju bashkë. Më keni edhe mund të keni në kanale që nuk kisha dashur shku kur. Edhe tona e dinë kush çka ka bën. Edhe Nazifi, Haxhia, Hisenia tona e dinë çka kena bën. Po të merrna me politikë, të merrna me rendin e ditës. Ka dikush rreth rendit ditës? Ka dikush me diskutu më? Jo. A keni dikush më? U lutem, gjitha çka i keni, thoni. Thele, në një vetën ma le. Atëherë, këtu e ndërpres këtë mledhje edhe vërdojmë në 6 ora. Në regullë. Atëherë, vërdojmë seancën. Ka dikush rreth rendit ditës të diskutojmë ma? Vetëm për rendit ditës. Propozim të lutëm Eleonora. Nuk ka me sjell polemika. E, që du të mrepi, urna, vetëm rrëth rëndit ditës. Kështë, në rëmi veshtë. Ne, do të. Që jam proces gjyqësor, unë e kam bashka mu arsytu. Dy herë në mandatin kur ka qenë kryetari Nazif Cungu kryetar, dy herë nuk i ka kalu bugjeti, nuk është votu, shkaku që ka pas keqë përdorime, dhe me thënë dy herë bugjeti i komunës, është hargju nërdzes. Planin e sanimit... Eleonora, ka lu për janë të ditë, në palë, u lutëm, në dëgjo, si vlonë të në vend. Po, qa? U lutëm, vend. Qa dhe një fjalli? Nuk ka, mësë... Sanacioni plan, planin e sanimit, e keni nëshkru me qeveri pavet kuvendin. Eleonora, lutëm, këtë dalë një ashtë rëndit ditës. U lutëm, të do në dimosh mu, jotë me... Qa, falim derit. Urno, në të tonë. Edhe s'ka jashtë rëndit ditës ma, u lutëm. Një fjali, gjithë janë pa vërtetë, shtu që duhet edhe një padit tjetër me ta njësa dhe... Faleminderit, edhe këtu e ndërpres çdo diskutim. Tani vazhdojmë, u lutëm këshiltar, tani të vazhdojmë tjeni në rendin e ditës, nuk lelejoj kemë e dalë për rendin e ditës ma. Etim, kemi kështu, etim me miratimin e proces verbalit. Nga mledhja e parë, e seancës e parë të regullë të kuvendit komunës Ulqinit të majtë në 15.30 dhe 17.30. Ka të kush vrejti në proces verbal? Sa bro? Ullu, një mi, mi. Në 6 ora ka kanë zotëri. Edhe në 6 ora duhet jeni këtu. Kur jam unë në 6 ora këtu, ju të rritë duhet me qenë ma parë. Edhe kështu, vërdojmë. Ka të kush vrejti në proces verbalin e dy mledhjeve, një mledhje po që në kanë ndame në dy pjesë. Ka dikush në lidhje me proces verbal? Jo. Atëhere, proces verbalin e qesë në votim. Kush është pro? Nesën, regull të qesë i ma mirë. Po, ne për Luigi që më ka thonë. Faleminderit. Atëhere, tani unë kam lidhe me rendin e ditës. Kam propozimin e një pike, apo dy pika të rendit ditës. Kam shkarkimin dhe emnimin e sekretarit të ri të kuvendit të komunës Ulqinit. Dhe më tonë, ju e keni marë atë propozimin, mund ka propozimi prej shumicës, edhe unë duhet ta kryet punë,
Unë tëna i kuptoj drejtit e juja të dëruar shqiptar, sa nuk më kanë shqiptar me ju, dhe jam shqiptar me ju, tëna drejtit e juja që ndrojnë e gjitha, por kështu e ka kjo, kur del për koalicionit, punë shkojnë ndryshe. Për atë, tani, për shtesë të pikët me pikët të një ditë, shkarkimi i sekretarit kuvendit të komunës së Ulqinit, edhe dë, emnimi i sekretarit të ri të kuvendit komunës së Ulqinit. E cjes në votim, kush është pro? Për me shtu në rënditës, zjallja sekretarit komunë, nërimi edhe shkarkimi edhe emrimi. Sekretarin se kam këtu, më falin të që do të me një honë. Dhe më thonë jena, onë 1, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Dhe më thonë me 17 vota hynë në rend të ditës. Vazhdojmë. Kush është kundër? Më falni. Dhe më thonë, se kam se këtë 1, 2, 3, 4, 5, 6. Më falti të shpishkuj. Vë shtilë mu, po që kam e punë të shkëti? 17, 6. Kush është i përmbajton? 2. Atëre, kjo, të dy pika, po një pikë e rendi ditës, dhe më thonë një e një, po kjo është shkon një shkarkimi dhe emnimi, dhe më thonë hynë në rend të ditës. Atëre, tani e qes në votim rendin e ditës në tërsi. Kush është pro? U lutem, dhe gjoni të nej, Luiz. Rendi ditës në tërsi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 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 3, 5, 6, 9, 6, 9, kush është i përmbajtur? 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, E kam një propozim që është vënë këtu, zotri Luiz Shkeli ndigjon, zotri deputet, se kërkojmë edhe të në ndihmosh, e kam një propozim, por unë mendoj që të lajmë të shkojmë më rendit dhe si ashtesh, atër ka qenë puna që ka mugu zotria, deputeti këto që na të shkojmë me këtë renditës, atër kemi kështu. Pytje dhe përgjigjet e këshiltarve, po që se jemi pak i fjet në kohë keq, unë mendoj që të lejmë për një seans tjetër, me gjithësaja me regulore, me gjitha, shkon që du të me qenë pytja dhe shkëtaj. Por që duket dikasteret tonë përgjegjet janë shumë dopta, nuk unë s'kam përgjegje që keni bu pytja, jo, e që kam bu dhe unë, asë i përgjegje se kam. Po flasë shtu, po i kritikoj gjithë. Atëhere, ecim, dë, propozim vendimi për emrimin e kryetarit dhe antarit të këshirit për zjallje emrime. Ne janë kështu, këtë propozuar, në gjurë një mjetë është keni drejtë dhe në pivrejtje, po në mundu ma që me qenë sa ma. Kryetari Luiz Shkeli, Beqe Cilë e Antar, Jasmine Hasa Antar, Sabri Sala e Antar, edhe Nevrës Shaptafa për Antar. I ta janë të pozitë lë opozitë. Tre janë të pozitës, dhe janë të opozitës, si gjithë mund. Së kam qitë dhe qka tre janë, nësë sa zbulu kështë tjetën. Atëhere, e mendoj kështu, këtë e ka dhe kush propozime që ka drejt, dhe në rëmë gjohë. Atere këte, unë e qesë në votim. Kush është pro? Zotri sekretarën falë të njëhesh, se i numërova unë pak më parë. Kush është kundër? Kush abstanon për i votimit? Nuk ka. Dhe më thonë me emëra. Tani, problemi është kështu, që këshili, këni diqka? Ose jo, urno të tritë. Si jo. Në ndihmon, urno. Jo, jo, si jo. Ka, mune më la me thonë mirë ditë, se ala ditë në duke të sasë gjithë. Ju përshëndes gjithve, pare serë dëshiroj të ju falenderoj për dhanjën e përkrahjes që
që jam kryetar i Komisionit për zgjidhje dhe emërime një nër komisionet a këshillët, si thot, shumë i rëndësishëm dhe shumë tolerant për mirë vajtjen dhe funksionimin e pushtetit lokal, kuvendit lokal. Gjithashtu shfrytëzoj rastin që të falënderoj kryetarin e këshillit të deri tanishëm, deri para 2-3 minutave, zotni Sabri Salaj, i cili me të vërtet gjithmonë a kanë shumë i kujdesshëm, tolerant dhe i ka kuptua rrjellat e parlamentarizmit në komunën e Ulqinit dhe me gjithasht dhe jam me këtë qenë se malat vot besimin që të jam kryetar, jam shumë i knaqin që ala Sabri është antari ti komisionit, kështu që kënë jam i knaqin se kemë me bashkëpunua së bashku. E dyta gjë, për shka kam dalë, shfrytëzoj rastin që me se sot është dita, sigurisht që edhe dikush për e ju shka cekë atë punë, dita nërkomtare e Romve, t'i uroj suksese, edhe me plot dëshirë, dëshiroj që kjo populat shumë e çmueshme, disonante me shumë gjana, por shumë e vleshme për çdo shoqëri që t'jetë pjesë e pandashme e çdo shoqërie moderne, e cila tenton që të përkrah rrillat europiane, pa marë parasysh se çdo njëri prej nesh ka vetit dhe posaçërit e veta, por ata në asnjë mënyrë nuk mundën me kanë penges vetëm për parësi. Ju uroj që edhe ne të napim kontributin si pushtet lokal dhe si qeverisje lokale në drejtim që sa ma shumë të inkorporojmë këtë popullat në gjitha sferat e veprimit dhe të funksionimit të jetës tonë politike shoqërore. E treta gjë e fundit, procedurale, reagim, kam dëgjuar prej kolegëve të mi, me kanë se tash flasë zyrtarisht në emën të kryetarit të këshillit për zgjidhje dhe emërime, që ka disa mosmarrveshje, ose ma mirë me thonë, ankesa në emërimin e trupave zgjellore. Do të thotë komisioni, as Luiz Shkreli, si kryetarit i komisionit i emërume, i tituluam atëherë, e zgjillun tani, nuk ka lidhje me atë punë, përpos me klubin e Partisë Demokratike dhe Socialiste. Propozime tjera konar prej subjekte politike që i përkasi. Dhe ata si duhet me ka për malotet, ashtë kryetari klubit, ose kryetari partisë. Në ata të merën vesht, edhe nuk ashtë vonë, kur farvoneset s'ka, sepse lashtu duhet, besoj që do të nepet pauza, që të konsolidojmë këshillat, dhe ata s'ka në kur farë problemit, që në vend njërit marë tjetërin, ti o të borë të tjetërit, ashtu si që të qmojnë klubet dhe normalisht si të qmojnë shumit. Ekziston mundësia se në këtë propozim inicial, a bon alej në ilëshim, sa i përket e lopozitës, edhe pozitës, por ata jonë gjitha qeshtje që mund të regulohen gjatë pauzës të cilin e pësaj si kryetari kam ishma. Falëndesë. Elone falëndroj, zotri Sabri Salaj, ka qenë me dërtet nivel, kena bashkëpunu, edhe dhe të bashkëpunojnë prapë, ta shkështua ka kja punë, Sabri, edhe Rombe ju dëshiroj gjitha të mirat në ditën e tyne, se edhe ata janë pjesë komunitet i cili duhet mësë tepën me ndihmu, mësë tepën të ndihmojmë, si në mësë Rombe, ta shojmë si e situata ekonomike, financiare e komunës e Ulqinit, edhe të bojmë diçka në drejtim për me ndihmu Rombe. Në më këtë dit ta shfrytëzojmë që gjithë së bashku, si këshiltarë, si qytetarë të Ulqinit, të bojmë diçka që komunitetet Rombe të ndihmojmë. Faleminderit. Tani, në qëse ndëgjohemi, komisioni për zgjedhje emërime sa kohë i duhet me që mos ta zgjasi më shumë zotri kryetar i komisionit, sa kohë duhet ju me që do të ndërpresim seancën, mos ta ndërpresim, mos të hubim kohë. Gjysore të mundi? Gjysore. Atëhere e ndërpresim gjysore, e ndërpresim gjysoren edhe unë ju urojë sukses. Mos keni mos marrveshje atje. Faleminderit, faleminderit. Atë po presim gjysoret. Ne ju lutem prej forumeve Eleonora Shata është tërhjek. Ku është Eleonora Shata të dhe më thonë është tërhjek? Vetëm në për këshillin për kunorzemesht. Dhe më thonë tira ku është tërhjek. Të dini mos e... Të shë propozojmë dike tjetër shme bëndë. Atë e fëndërje, sekretar. Vardojmë me vazhdimin e seancës.
propozim vendimi për emrimin e kryetarit dhe antarëve të këshillit për statut dhe dispozita. Fjallin e ka kryetari për zgjedhje emrime. A ka mundësi, ju lutem, pa gjurëm që ndëgjohemi e ta kryjmë. Faleminderit. Faleminderit e ju. Zotni kryetar, a ban një intervenim para se t'ja fillojë? A ban që ta trupat punuos, se ju nëna ka gjithë halli me ju, më të në drejten, jeni këtu para televizionit jeni patriota, me folë shqip, e dokumentat mi nep një gjuhë të malazeze. Kështu që a ban regu, s'keni më lovë, më lovë, s'kam dhëmë komend për e tjetë, po ishtu në keni principio, punët, atër më bonë shqiptarët, nëjë do me ke vetë mu mi keni lanë tana malazeshte, e ti ti më fletë ashtu, uzdita, tash për, okej, tash argulloj me latë punë. Me gjithë, a banë që vetë me najtu, me shërbim të këshiltarve, edhe me i krye krejtë, se sa shko hajde, shko hajde, shko hajde, se së mërë veshtë, për të drejten, jem jam... Se dhe nuk jam forti shkatë, si me i banë të punë, shtu vrapë me najtu gonë, se kishë më shku në maratonë, dikun, e jo këtu. Thonë edhe një herë, dy gjusia strik, nuk ka pas nevoj të shkojnë materialin gjuhë malazeze, po në gjuhë malazeze dhe shqipe, ose shqipe malazeze, s'ka nënësi, nuk mas me ndollë kjo ma, falim derit, kur në dhe të tri, këni fjale. Shumë mirë, falim derës, ta më hëndë për atë punë, se përse, shqipe në di ma mirë, se nuk ka problem, por tim kooperativ, sa problem? A mund të A foli të kërës? Si? Për shka? Për jo, vetë ati. Vetë. Digasterit. Digasterit, dhe me gishti ka vëndë. Sabri. Sabri Sala i ka vëndë. Për nuk e dinë se... Sabri. Për nuk ga... Këj harroj se pare ka shkarkuë, Sabrin. Sabri të antit. Për... Jo, ma, sa më rëtëfarë, shumë regular, shumë regular, tolerancë, mirë kuptim. Atërë pra, se më duhet të mje për kësë, këshili për zgjeli dhe emrime, i posa zgjelur në parlamentin lokal, në përberje Luis Kreli kryetar, Becir Sela antar, Jasmina Hasa antare, Sabri Salaj antar, Nevriz Shaptafovic antar, mojnë tim lidhjen, mund të thomë lidhjen e parë, të këti prekomponim të parlamentit dhe ju propozon antartë e trupave dhe këshilëve punuset parlamentit lokal në bazë të atyne qka konë propozua klubet e këshiltarve që funksionojnë në pushtetin lokal. Si mos dvinë deri të noj mos marveshtje, na si këshilë, si trup punuës, nuk kem drejtë që televizin me antarësi ashtu si të na morin mendja ne, por si mas mundësive, gjithësësi në drejtim të propozimit të klubeve, të këshiltarve, dhe i munumit dhe bëndë punë. Para se ka përfundimi i mbledhjes, na ka arë zëtëni Nasër Resulbegovic me i kërkes, me dhe cilin lëp, dhe shkru kështu, po shtohani. U skladu sa članom 36 poslovnika Skupštine opštine Ulcin, predlažemo da se predstavnik kluba odbornika SDP Bošnjačka stranka, Nasër Resulbegović, bude član odbora za planiranje i uređenje prostora. Također predlažemo da jedan od predstavnika opozicionih partija bude predsednik jedan od skupštinskih odbora. U potpisu, uvažena gospoda, Muamer Rašić i Nasër Resulbegović, Me gjithë se gati e kem pa krye, komisioni ka keni venimit unanimisht që me i dal në prit kërkesave të klubit SDP Bosnjanshka Stranka dhe me i jalon ata venet të cilët njarin ati ku ka kërkua, nërsa kryetarin e trupit punuas dikun tjetër, ku ta po lexojmë atër mund të nepni venimin të ju se veç i kem pas. Moradi ashtë pozitivisht është jenë përgjegjë në kërkes të klubit në fjallë. Kështu që ja filojnë, në filim kërkoj falje, nëse mundet me pas në i gabim të vogël,
si mos me kenë shkak ajo si dikush me mejlon vetit fort si me bënë obstrukcion ose diçka, sepse si thash prapë qyre çka janë to, nuk jem në shërbim plot i nderuar mi kryetari i parlamentit, tash e ka marrë funksionin dhe e shumë gjithë se ka vullnet mirë si me lan punës ashtu si duhet, duhet një kurtu se s'ka po askur, deri tash a ken sabria se ka lanës me bon si duhet e tash kërë në ken pundrësh. Vetë po e lezoj ishtu si në konë shkru, se ma shumë markohë të i përkëthyje se shka jonë. Odluku o imenovanju, përse, më thonë, komisja në fjalë, në danas një danë donosi i predlaže skupštini da osvoji. Odluku o imenovanju presednika i članova odbora za statut i propise. U odbor za statut i propise skupštine opštine Ulcim imenjuje se Alim Jahja za presednika, Bećir Selaj za člana, Jasmina Hasa za člana, Nela Milović za člana, Sabri Salaj za člana, Naser Resulbegović za člana, Nevriz Šaptafović za člana. Mandat imenovanim odbornicima traje koliko i mandat skupštine. A është e nevojshme mi hidhën votë këtë? Faleminderit, s'ka nevojë. Po mas mirit bërë. Ose bela ka dikush me diskutua me lizutan, si doni. Jo më burë më lera ato ti. Ma shkoni se të më qëtë. Dë gjoni, në të tanë, zotëria, në shkeli, kretari komisionit për zelë, e me i ka lezu njërë të tjene të janë. Më si përserit burë, thash për hjelën votë. Po shash pro. Ne zë mërët, ne zë tanë. Po shash kinder, i përmbajtën, nuk ka. I zë mërët. Vetë po maj oktu, he? Takođe komisija predlaže skupštini da donese odluku o imenovanju predsednika i članova odbora za financije, privredu i razvoj. U odbor za financije, privredu i razvoj skupštine opštine Ulcin imenuju se Agron Mehmeti za predsednika, Gani Ređa za člana, Gazmund Kalezić za člana, Džavit Hođić za člana, Naziv Cungu za člana, Florim Pali za člana, Omer Bajraktari za člana. Mandat imenovanim odbornicima, to jest članovima ovog odbora, traje koliko i mandat skupštine. Molim predsednika da stavlji na izjašnjavanje ukoliko nema neku primjedbu. A kada kush vrejtje në lidhje me këte, që më mërmendja që edhe kryetari i komisionit për zjedhjem një me ta që nuk mund në të bajnë kurzan, atëherë e tjetë në votim. Kush është pro? Falendej, kush është kunder? Për mbajtën, s'ka. Ecim, pesta. Jam tonë konstatohet me shumicën e votave, me votën absolute, që kalonë dhe kë shilë. Ka nevoj, nuk ka nevoj të i përsisht do herë, kur janë votat. Po imenovanju predsednika i članova odbora za planiranje prostora, zaštitu životne sredine i komunalno stambenu djelatnost. Znači, idemo na odluku o imenovanju predsednika i članova odbora za planiranje prostora, zaštitu životne sredine i komunalno stambenu djelatnost. U odbor za planiranje prostora, zaštitu životne sredine i komunalno stambenu djelatnost Skupštine opštine Ulcin imenjuju se Džavit Hođić za predsednika, Boro Bašović za člana, Naser Resulbegović za člana po njegovom zahtjevu, Gazmen Kalezić za člana, Ilir Čapuni za člana, Ardjan Mavrić za člana, Omer Bajraktari za člana. Takođe, mandat traje koliko i Skupština. Molim presednika da savlja në zrša, ukoliko niko nema. Tani, da më thonë, propozime me cjenë votim, të këtë shili, kush është pro? Kunder? Përmbajton? Nësko. Atëherë me pot absolute, kalonë edhe këtë shilë. Shkomë në gjash, propozime ndimi për nëmërimin e kryetarit, dhe në talë shilë për nëmërimin. Idemo na odluku o imenovanju presednika članova odbora za društvene djelatnosti. U odbor za društvene djelatnosti Skupštine opštine Ulcin imenjuju se Halil Truma za predsednika, Džavit Hođić za člana, Dželal Derviši za člana,
Gjylie Pelinku Bëlbëli Ulqinit, 10 shlana. Naser Resulbegovic, 10 shlana. Mandat Novojnë në Borin, së më trajë kolkoj skupshtima. Dersë atin, haqë i së rejmonë. Falim dhe i këtëtar, atë shkojmë votim, kush është pro? Kunder? Përmbajtun? Ska. Atëherë me vot, edhe këmë vot absolute e kalonë. Ecim në... Idemo në ogru, da. Kryetar, më falë, idemo në ogru, o imenovanju presednika i članova odbora za međuopštinsku i međunarodnu saradnju. U odbor za međuopštinsku i međunarodnu saradnju Skupštine opštine Ulcin imenjuju se. Majlinda Duraku za presednika. Presednicu. Moramo rodno senzitivni jezik strogo da pazimo, jer nada drobnjak će nas kazniti. Majlinda Duraku... Majlinda Duraku za presednicu, Halil Truma za člana, Ilir Tafica za člana, Ardjan Mavrić za člana, Omer Bajraktari za člana. Falim derit, ko shasht pro, i ti këshili? Falim derit, ko shasht kunder? Përmbajtun? Ska. Konstatoj që me bëhet absoluta, ashtë aprovu edhe këshil. Ecim tjetëri. Odluka o imenovanju savjeta za davanje predloga naziva naselja, ulica, trgova i institucija. U savjet za davanje predloga naziva naselja, ulica, trgova i institucija Skupštine opštine Ulcin imenjuju se Sabri Halili za presednika, Luis Škreli za člana, Nela Milović za člana, dr. Ilir Čapuni za člana i Safet Beci za člana. Falim derit. Kush është pro? I ti këshili? Falim dhe. Kush është kunder? Ska. Kush është i përmbajtur? Ska. Konstatoj që me bëhet absoluta është aprovuar dhe këshil. Idemo në odluku o imenovanju Savjeta za zaštitu životne sredine. U Savjetu za zaštitu životne sredine Skupštine opštine Ulcin imenjuju se Abedin Avdiju za presednika, Gani Ređa za člana, Marko Škrela za člana, Tahir Tahiri za člana, Florim Pali za člana. Atëhere, falim dhe. Kush është pro? Mirë, kush është kunder? Përmbajtun? Ska. Konstatoj që edhe këshil është aprovua. Jetim me gjatë. Sledeća odluka je odluka o imenovanju Savjeta za savremenu umjetnost, materialnu i nematerialnu kulturnu baštinu. U Savjet za savremenu umjetnost, materialnu i nematerialnu kulturnu baštinu Skupštine opštine Ulcin imenjuju se Nail Draga za presednika, Aida Leši za člana, Baro Vuković za člana, Gjylie Pelinku za člana, Gazmen Kovači za člana. Falem dhe, atëher, votojmë. Kush është pro? Kunder? Përmbajtun? Ska. Ate konstatoj që me votë absoluta është aprovua dhe këkshil, e të më gjatë. Sledeća je odluka o imenovanju Savjeta za saradnju lokalne samuprave i NVO. U Savjetu za saradnju lokalne samuprave i NVO Skupštine opštin imenjuju se Muamer Rašić za presednika, Nela Milović za člana, Malić Sinani za člana, Gjylie Pelinku za člana, Elvir Zečević za člana. Falem dhe, kush është pro, ti këshili? Falem dhe, kush është kunder? Ka të përmbajtun? Ska. Ate konstatoj, këllëke, këshila e votu me shumit absolute. Eci më gjatë, këtëri. Odluka o imenovanju Savjeta za saradnju sa diasporom. U Savjetu za saradnju sa diasporom Skupštine opštine Ulcin imenjuju se Ljoron Rekić za presednika, Alim Jahaj za člana, Agron Mehmeti za člana, Omer Bajraktari za člana i Naser Resulbegovi za člana. Falim derit. Atër, kush është pro këti këshili? Kunder? Përmbajtun? Nuk ka. Atër, konstatoj që me shumit absolute është aprovuar këshil. Eci me gjatë. Odluka o imenovanju Savjeta za javna priznanja opštine Ulcin. U Savjetu za javna priznanja opštine Ulcin imenjuje se Sabri Salaj za presednika, Jasmina Hasa za člana, Džavid Hođić za člana, Naser Resulbegović za člana, Ilir Čapuni za člana. Kad ne tražiš... Falim dhe, kush është pro? Kjo Naseri, kao kësi sa shmo? Kush është kunder? Ka kunder?
Nuk ka. Përmbajtun? A është dikush jondër? Përmbajtun s'ka. Dhe më thonë konstatojmë që me shumicën e vota ka kalu dhe... Kjo nësë herin dhe të të borëm? Eci më gjatë. Ide më në odhu po i menovanju savjeta za pres savke i pritushve. Jo mërma me kanë pritësot? U lutem. A ka mundësi që të si? Urna, zotri. Më falë mërës, më falë kërëva. Më duhet të qëtësoj pak. Qëtësoj pak. Qëtësoj. Odluka o imenovanju savjeta za predstavke i pritužve. U savjetu za predstavke i pritužve Skupštine opštine ulici në imenuji se. Mahir Hoxha za presednika. Gazmon Kalizić za člana. Dželal Derviši za člana. Nasir Rasulbegović za člana. I Majlinda Duraku za članicu. Kosa është pro? A nisë, a nemoj ti da se, a imam ja slobono, a imaš ti da se povučeš i te kako? Ne. Ko je vrej na 10? E. Zauzeli ste vi i Naser sve odbore. Fali, e, Luiz, një moment. U lutem, a ka mundësi për qëtësi, u lutem, a ka mundësi për qëtësi? Ju respektoj gjithë dhe më respektojnë dhe ju mu e lënjerion që ashtë të shgjysore të nejë të lëzuhë. Keni pak të respekt. Ti për të t'ju pa? Urno. Prelazimo na odluku o imenovanju savjeta za pravna lica sa invaliditetom. U savjetu za pravna lica sa invaliditetom Skupštine, opštine, ulicin imenjuju se Šaban Leši za presednika, Majlinda Kurt za člana, Jasmina Hasa za člana, Mirjeta Đoni za člana i Amil Grbović za člana. Izvinjavam se, Majlinda Kurt za članicu, Jasmina Hasa za članicu, Mirjeta Đoni za članicu i Amil Grbović za člana. Kosa është pro? Falemdej, kosa është kundër? Për mbajtë s'ka, konstatojmë që edhe kë forum ka kaluar. Eci me gjatë. Odluku o imenovanju savjeta za rodnu ravnopravnost i prava manjina. U Savjetu za rodnu ravnopravnost i prava manjina Skupštine opštine ulicin imenuju se Majlinda Kurt za presjednicu, Ilir Tafica za člana, Aferdita Hajdari za članicu, Muhamed Uković za člana i Flutra Husić za članicu. Falem de, ko shash pro? Kunder, përmbajtur s'ka, konstatojnë që edhe kë forum ka kaluar. Eci me gjatë. Ime odluku o imenovanju savjeta za lokalni saobraćaj. U savjetu za lokalni saobraćaj Skupštine opštine ulicin imenuju se Ardjan Muča za presednika, Gani Ređa za člana, Dželal Derviši za člana, Miradije Tahiri za članicu, Dževdet Seferi za člana. Falemdeje, ko shash pro? Falemdeje, ko shash kunder? Përmbajtur s'ka, konstatojmë që edhe kë forum ka kaluar. Tani kem odluku o imenovanju odbornika koji prisustuju sklapanju braka. U toku trajanja odborničkog mandata sklapanje braka prisustovat će ispred Skupštine sljedeći odbornici. Ardjan Mavrić, Eleonora Šata, a kam lezu mirani, Bećir Selaj, Dževdet Seferi, Nela Milović, Nevruz Šaptafović, Naser Resulbegović, Majlinda Kurt, Gazmen Kalizić. Kosa është pro? A pa kunder? Ka intervenim. Hajde. Në vend tatë, Naseri merat veshtë që janë shoj njëri tjetërit, ku kemur këtë? Dë gjonim. Jo lutem. Kush është pro? Ja, nal, ka intervenu, nal. Hajde tu. Pa nuk ka tash me bon vrejtë, mor bura, me së bon bunë në të të. Ja ka kalu. Jo, nuk ka kalu, ja. Kada? Ka kalu, mor bura. Sa nuk ka kur farë problemit. Jo lutem, u mjesto. Jo lutem. U odluku. Jo lutem, a do në mundi gju. Kja ka kalu, edhe në klube, ka kalu edhe në... Ka kalu edhe në të... Nuk ka kalu, për vetë jam të mundi. Aja, folë të së dërë, të më të gëllu të dërë. Ja, së në lejtë. Folë të së dërë, të jo, po që më ty. Ti ata që ka po blasë vetë, duhet në vërë të dërë. Hajë, përma, rëzdoj të së dërë. Këtë fjallën, hajë. Ashtë të drejtë, vetë kam thonë, ju lutëm, qëtësi. E. Vetë kam thonë allën fillim. Me thonë, tash për seriositet, ju lutëm për koncentrim maksimal. Dabi i
Rašić razumije. Na početku sam rekao, stajat ću ovdje zbog ekspeditivnosti rada i da završimo ovu tačku dnevnog reda, da ne šetamo. Jer minut dva uzima i stajao sam tu. Iako nisam nikome uskratio pravo da interveniše u pojedinim odborima, po, možda je neka greška, možda se neko predomislio i uvijek do zadnjeg momenta postoji mogućnost da se interveniše u sastavu. Tako da imamo predlog gospodina Nasera Resulbegović koji ustupa mjesto gospodinu Rašiću. Završeno. Muameru Rašiću. Da li ste saglasni sa ovom izmjenom? Molim predsjednika da stavlja sada odbor u sljedećem sastavu na izjašnjavanje. Ajde. Još jednu. Dobro. Ardian Mavrić, Eleonora Šata, Bećir Selaj, Dževdet Seferi, Nela Milović, Nevrz Šaptafović, Muamer Rašić, Majlinda Kurt i Gazmen Kalezić. Faleminderit. Košaš pro? Ka kunder? Për mbajtun? Nuk ka. Atëherë konstatojmë që ka kalu me shumë i zotash. Eci me gjatë. Ju falem lërës, me të vërtet kërkoj falje, kërkoj falje, se pak a ken me intensitet Iran, bëjra le zonin, që kam le zonin, zonin Iran, për nuk e kam kryo, tani, se kam kryo, kena dhe për, dhëna me fyllë për sekretarin, saj, ma te pashkom të dy pikat që janë, o, nuk e kam kryo, për për punte, në lirë, a, jetë mirë, jetë për faqet, e kam kryo, më falë, ju falem dërëj, për mirë kuptim, dhe e kem kryi punë si është ma te përse nevojshme dhe duke marë parasënsh sepse adash që edhe këshillat dhe komisionet me i adoptuar në përputshtuni me statutin e rej. Komisionis gjithashtu ka arë në shqirtim edhe kërkesa e kryetarit të komunës Haxhi Sulejmanit e kryetarin e kuhenit, më falni, janë hila bela, ku që dit, që për shkarkimin e sekretarit të kuendit, zëtni Ardit Ceka, juristi diplomuar, nga funksioni i sekretarit kuendit. Komisioni për zgjidhje dhe emërime nuk ka kapacitet dhe njohuni të domosdoshme të cilat qojnë ka jo që me pru venimin për shkarkim nga detyra. Normalisht, ne si pjesë e koalicionit, përkrahim ata që ka të propozojnë kryetari kuhunës, aja është kryekput propozim i kryetarit të parlamentit lokal, mirë po arsyet për shkarkim duhet me kenë të numrume dhe të parapame me ligjë dhe ata për atë punë këshili për zgjidhje dhe emrime nuk a kenë dakord që të bihen përfundime në lidhje me atë pikë, me gjithse respekton propozimin tuaj, dhe ju lusë që në emën të kërkes dhe shkresi e keni banë komisionit, delin foltore, që asë vegoni këshiltarve dhe ta hilin votën e do të votojnë për pikë. Falemderës. Falemderit, zëtri Lojshkeli, falemderit dhe komisionin, e di që a gjenë pozicion së ushtirë se e unë jam të kam qenë të komisioni, por me gjitha te, unë do të ledzoj atë që ka kam nënshkru, edhe në fundë, do të dalë me propozim e keni marë biografin e sekretarit të ri i cili do të vi edhe unë po thëmë si unë e kam po atë arsyshme me stafin tim e më thëmë që më kanë një mu kështu, po a lexoj në gjuhën Shqipe a e ka përkëpim? Ja, po, unë pa që pa dalim me këta o mandan a thëmë me përfëllime a do kërë, po, kërëpuna do një me shku me këtë në kështë si shku Urna, u kërë puna, unë thashë pa krymë këta, me si zjelë e mnime, kalenë, s'kalenë, unë të këmë me bonë, atë dhe pa shkohë me të forë, sa dhe me atë. Unë thashë që ti kemi ma si ka shku me këtë, që e ka dhonë mendimin, në gjose ka mundësi. Unë e kam si në rënditit, ka kalu. Edhe atë në rënditit, është ti mas komisioneve. E, mas komisioneve, urna. U lutën vetëm dhe gjohëna, se shdo gjohë me ma veshtë. U thamë, Në keni në dispozicion vërë në digjoni. Unë lutë, nuk ka kurza problem. Unë në dhëtëri, unë pa që shkom me masi që e la këtë mendimin, pa jetë si masi me ta. Parë nërës, unë menoha se i kryo ata punë. Unë në dhëtëri dhe shkeli. Demokracia është loj numrësh. Me thonë, kur kun nuk ka, nuk njetë
stil tjetër se si vihet në demokraci, veç ai si ka mundër. Me thonë, komisioni nuk ashtë se ashtë kundra, por komisioni për zgjedhje e emërime nuk ka elemente me shkarku njërin, por respekton propozimin tuaj, dhe ne të votojmë për atë punë. Votojmë, por ju duhet me danë foltore edhe me propozua. Propozoj për sekretar, propozoj që të zhgarkohet nga funksioni sekretarit gjertanishem, e hjetë në vot, propozon për emrimin e sekretarit, e hjetë në vot, dhe shkojmë anej. Aja është detyra e ju, në thëmë, mështë kemë hutin këtë punë. Koalicionet, pse lidhen koalicionet? Koalicionet lidhen me bënë pushtet, mështë johojnë fjalim. Zdo anashkalimi koalicionit, pse luftuat për pushtet, marë në pozit. Pse lëshuat pushteti, mështë ka në pozit. Aja në s'ka filozofia të. Aja si del prej koalicionit, nuk ka më pjesë e pozitës. Dutë më keni vetë dishen. Ta shë vetë me dashë, me mojtë fjalim tonë, mu disë shka kishë bon vetë. Vete disë shka kishë bon. Edhe e kam pas rast, edhe e kam bon. Kur natën keni në ruë disa si ulin kryetin të shto, s'ja kam bon ku i mundësin me në ruë me vota. Por kam blonë tërhjekjen, kam hupë shumicën, kam blonë tërhjekjen, s'jam më pjesë e pushtetit, edhe që e gjallë jam alevat. A thonë, të dajmë shapin për ishësjerit, s'ke e qka me anek, por, mos me kërkua për e diku i tjetër, që a i t'hin në vepër penale për shkarkim, të cili nuk i përket, ati i trupi punës. Përmërës. Përmërës dhe juve, atëherë, përmërës dhe tri deputet, për sëqarimet, edhe unë them që para të në dy propozimet forës dhe tezdes, hynë shkarkimi dhe emnimi i sekretarit. Dhe më thonë, drejt me regulore, kam unë të rendesh në si pikë të rendit dites. Atër, unë për ju ledzaj, ka më votu, nuk ka nevoj në dërhym, as kur gjo, u lutën s'ka nevoj, nuk ka nevoj, keni diskutu mjaft, për sësin e marron, dhe më thonë, propozimi është i imi, edhe ju mujtë votoni, mujtë mos votoni, nuk ju në laj. A e qështje e juja, është pjesë e demokratisë. Atër e ledzaj, në bas të nenit, të lidin biteverisin lokale, fletoria zërtare e malit zi numër 02-2018 dhe 34-2019 i propozoj kovendit komune së ulqinit dhe këshilit për zjeli dhe emrime të shkarkoj sekretarin e kovendit Ardi Ceka, jurisit diplomuar për ulqinit. Arsyetimi, në bas të nënshkrimit të memorandumit për ushtrimin e qeverisë lokale në komunën e ulqinit, funksioni sekretarit të kovendit komunës në bas të ati memorandumi i takon shumicës parlamentare. Shumicës parlamentare ka njësë iniciativen, një gjonë mirë kryetarit, kovendit që të emroj kandidatin e vetë në atë funksion për atë arsye kërkoj për i këshirë për zjelë e emrime dhe mendimin për të vendosë në mbledhin e kovendit. Ato kanë dalë shumë qartë, veç pasabë, veç të s'ka problem, të jatë janë, nuk është problem. Edhe këshirë i ka dalë, ja kalon kovendit dhe ma kalon mu si kryetarë, në ndigjohë, së ndigjohë mirë. E ku kalon mu përgjësi, kërpunë e drejtë e juja, urna. Veç shkurë sabrë, mas të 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 këtë drejtë me fjolë më budet. I ndëruar kryetari kuvendit, kur kërkohet procedurë, dush me në nëpë fjallën, e para. Edhe nëse kërkohet procedurë, për me të orientu ty që i duhet, është shumë e vërtet se këshili për zjadhe e mërime e ka lezu edhe pikën e sekretarit. Edhe plëtsisht dhe akord gjithë janë. Ideja është që ti e ki miratu një renditet, juve, personalisht, s'po e thonë me ti. Jo, e keni miratu një renditet, edhe i keni vu pikat e renditit. Nuk kje pëse me shpejtu me e ledzuat, tërse këshili me zjadhe e mërime e gënat mëndimin e vetë, s'ke nevoj me e ledzuat, i krynë pika që i kje me si duhet, i dy informata, me bo komisionet që i kena kënë dëkort, vazhdan të shkarkimi edhe të e mërimi. Kur vjen të shkarkimi bënët, po së mundesh me ndru si të në ti. Tërshti pa qesim votim këtë, pa bom këtë. E, pa ndërhyjim, pal, të kojtë falje dhe pojtë. Unë propozimin e zdo pike trendit ditës, dhe më honë kalen kuvend, unë kam drejt me e mua këtari kuvend ka të drejt. Dhe zuje, atyë ku duon. Një sekund. Edhe unë e ve, mas, a ke para nga mas kërën si, 4-8-8-8, dhe më honë mas tyne, mas tyne. Me që e kërkohet? E drejt, e imja. E drejt e imja më burën, së kam gjohë, se më të honë kërqonë, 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 kur i propozan pikat e rendit ditës, dhe regulorën e kena punu veta, bashkë me këta. E dina përmëndsh. Kur e propozan e rendin e ditës, edhe pika si i propozan ti, ti të nepe të agri e drejta që ti mi vu si dhe në ti. Kur e rëndban rënditjen, te shë ki kry rënditjen, edhe ta kanë votu ta këshilëtër.
Thash, unë e di se ata, si ti e tha, rregullat e demokracisë, loja e demokracisë kur i ke gishë, është mund të bësh çfarë dush, po nëse do më respektu neve si opozitë, mundesh me respektu rregulloren. S'do më respektu rregulloren, po çka kena vëllai tu, si opozitë? Nëse do më bën një vetë si dan ti, ti zgjille. Kështu që unë të matë tepër dola për procedurë, që jam me të shitë mëllë. Po një kështu ishtë në mëllë procedurë. Falendej, zotëri Sërbisala, për këshilat. Unë e di ndryshe, por me gjithate, unë kam atë kapacitet të tolerantë që shkojmë, kjo ishtë pike fundit e rejnë ditës, që unë ju ndëgjoj, nuk ka është problem, por e drejta, që kam më ka marë mund drejten, shoku jenë linderu, atër që s'ma kalon që kam propozu në pike rejnë ditës paren, ka thonë ketë drejt, ka kalu të pone dhe ku duon, e ka pas shumë drejt, ka pas shumë drejt, që kam drejtë onë sot, ta ven aty ku duhet në rënditjes. Dhe me thonë, ti e propozojnë në para, fitore i kuvendit, ka mundësi e rënditët të ku dënaj. Po me gjitha te, unë do të, e di, ke pas drejt, unë jam të da thonë një drejt që e ke pas atë di, unë jam të ku duon. Edhe në dëgjo, tani unë fajtuhëm, e lam pike në fundin dhe rëndit, urdoni forësat me propozimin e saj. E lamë fundë, që ka problem. Ecim tani për... Ja, e kanë alonë në fundë, burë, forësa, e zdeja... Qa me lezu? Po qa me ta lezu e ke për para, më burë. Hajse pa lezaj, po ju në tha që kja dhjetë ma. Shërtimi iniciative që klubit të këshëtave të forësat në lidhe me hullumtimin e nafës në avërsi të ulqinit. Hajse pa lezaj. Unë ta që ma e kena... Ashtë një platformë që e kena bashkë gjithë, nuk ka që me e lezu. Për procedurën bregull, po. Unë ta që ma njëtës. Njësën, regull, shkrypuna, i shkrypuna. Urna, zotrinë, a dhirëcungë, u lutem. Ndëgjohna e ta krymë shpejt. Se ta krymë shpejt, hajtë u lutem. Zotin kryetarë, është kërku për jush me lezu pikën për arsyet të qytetarëve, se ndoshtë të një shoha përse, për atë arsyet, se tjerë nuk e di se qka është pytje. Ashtë në pytje platforma naftës që kanë fillu dhe me thapër me bahë hullumtime në naftës në pjesën në bregun e detit të komunës Sulqinë. Keni fjallin, unoni. Vlerësimi strategjik për ndikim në ambjent për hullumtime në naftës, strategjka për procene utitës e në shivët të stradinu, në nëndetën e malit të zi, ashtë miratua në parlamentin e malit zi, dhe deputeti forcës Gensin Iman Begu ka votuar kundër. Normalisht se vota ti nuk a qenë në mjeftushme që aj vendim mos më galu. Diskutimi publik në lidhje me këtë qështje është mbajtur në Tivaj, Kotor edhe në Fërburic. Diskutimi publik ka qenë i caktumun për datës 28 vëtor të vitit 2015 deri në 27 shkurt të vitit 2015 16. Prej faktoreve relevant që kanë marë pjesë në diskutim, kanë dhënë vërejtje të shumëta si për jo transparencë dhe për ndikim në ndotin e ambientit, si dhe pasoja reale për ndikimin në ekonomin e qytetarve tonë. Rreziku për ekonomin e Ulqinit është i jashtëzakonshëm, sepse kjo projekt mund të kërcënoj seriozisht turizmin, i cili është edhe burimi kërësor i të ardhme tonë. Po ashtu, projekti po realizohet në kundërshtim me parimet bazë europiane të autonomisë lokale, sepse komuniteti duhet konsultuar dhe përfshirë në vendim marje. Në këtë mënyrë, është një vendim që cënon rand normat e demokracisë dhe qeverisës lokale. Për komunitetin është e paqartë nëse ka garanci që nuk dëmtojnë ambientin dhe turizmin dhe nëse do ketë dame a janë parashikuar pra kompensimet për drejt. Komuniteti do të jetë drejt për drejt i prekur dhe është tërsisht i përjashtuar nga këtë proces. Po ashtu, duhet qarsuar se cilat janë përfitimet e komunitetit nga shfrytëzimi i pasurisë së në tokës e tyre. Është tashmë pjesë themelore standardeve europiane të industrisë minerale, për gjeshmëria, për mirëqenje në komunitetit të përfshirë në mënyrë dhe ai komunitet të përfitoj nga pasuria nxjerrit për nëntokës. Forca tërgohet koherente, sepse lidhur me këtë çështje, si që ta që dhe më parë, është mbajtur njëjtë qëndrim edhe në kuvendin Malë Zi, në më thanë në vitin 2016, kur deputeti Gensin Iman Beku
ka votuar kundër këtij projekti. Me këtë rast, forca sugjeron që të ndërmerren me një hapa për të informuar dhe konsultuar shoqërinë civile dhe qytetarët të Ulqinit dhe mbar malezi mbi projektin e kërkimit dhe implikimet e ndryshme që ai projekt mund të ketë në mjedis ekonomi, shoqëri e tjera. Po ashtu forca do të ngrejë këtë çështje edhe në nivel ndërkombëtar, duke kërkuar ndihmë nga organizatat e rëndësishme të mbrojtjes së ambientit dhe duke kontaktuar institucionet ndërkombëtare për të kërkuar solidaritetin dhe angazhimin e tyre. Duhet të theksoj se në të njëjtën kohë kur ka qenë diskutimi publik pra për këtë dokument, në diskutim publik ka qenë edhe plani hapësinor me detekim të veçantë për të mirat të tanë në Malin e Zi, pra dhe më thanë për bregun e detit, edhe në e dokument asë që përmendet fare kulumtimi i naftës pra në bregdektin e Malin e Zi. Ashtë badi anket, aja anket kanë marë pjesë dikur e 300 qytetarë, këtë ka batë CD-mi, pra në atë periudhë atjeran, edhe ashtë konstatu, por e ankesë është ba hishë në Ulqin, është ba në Tivar, në Kotor, në Tivar, në Kotor, edhe në Budve. Edhe 2/3 e qytetarve janë shprejkë që asë nuk di se qka është duke nëthë. Dhe me thanë ke ka të bëj me jo transparentën e përgjeshme. Dhe në fund, duhet të njoftoj me qëndrimin e senatit të revizionit shtetënor. Pra dhe me thanë Branislav Rëdullovic, i cili ka përcjell qëndrimin e tyre me datën 20 mars, dhe me thanë tash, pare se ka fillu dhe me thanë kunumtimi i naftës. Dhe me thanë në rrasën dotjes, së parapar, Malizi nuk ka mjete adekvate për mbrojtje prej asaj ndotje. Po leze edhe një pjesë dhe me thanë në gjuhën me leze, ze në lidhe me këtë deklaratën e zotni Radulovic. Dërri, Dërgjana Republishka Institucija, je identifikola visok rizik zbog početka istražnih bušenja za eksploataciju nafte i gasa i kroz sprovedenu reviziju uspjeha upravljanje intervencijama u slučaju iznenadnog zagađenja Jadranskom moru je uočila problemi i slabost koji mogu ograničiti uspješnost sistema zaštite Jadranskog mora od iznenadnog zagađenja. U ovoj fazi revizije identifikovani su rizici koji preliminarno ukazuju i da nisu realizovane sve aktivnosti, preporuke i mjere zaštite životne sredine planirane programom istraživanja i proizvodnje ugljen-vodionika u podmorju Crne Gore, da nisu počele aktivnosti na izradi mape posebno osjetljivih područja crnogorske obalne zone, kao i da opredeljenja izražene u strateškim dokumentima nisu u adekvatnoj mjeri našla svoje mjesto u propisima koji su donešeni, čime bi se uspostavili i pravno obavezujući osnovi za njihovo sprovođe. Dhe me thanë, këta janë elemente bas që të rgojnë që këta hullumtime kanë fillu fare pa përgaditje. Që ose këtu ka menohë diçka, a e ka me qenë katastrofë për ekonomin e komunës Ulqinit. Shtu që saj përket propozimeve, i ka përgadit zëtni Ilir Çapuni, besoj se ajdo të mërfelje dhe do t'i propozoj për ne të gjithë që shpresoj një zëri kena për me aprovu disa vendime të cilët janë shumë rëci për ne. Faleminderit zotri në të cungu. Hapi diskutimin rreth kësaj çështje. Unë këshillon një sugjerim, po, Ilir, s'ka problem. Unë këshillon një sugjerim që diskutohet rreth kësaj, po sa më shkurt, edhe mendoj se nuk të shkum nga ajo që të formojmë një komision parlamentar, një komision parlamentar, ku nëse keni veç keni nisë atë, unë do të përkraj, por atë të marrin pjesë, dhe me thonë, sekretari, ndikosh për urbanizmit, ndikosh për i stafit të kryetarit komunës, edhe sekretari për ekonomi. Një katë një veç një vrejtje vogël, urnoni zotri Ilir Çapuni. Të ndëruara qytetarë dhe qytetari, ndëruari kryetari kuvendit, të ndëruara këshiltare dhe këshiltarë, përfaqësues të ekzekutivit, po diskutojmë për çështjen e naftës. Po diskutojmë jo për një propozim tonin të forcës, por për një shqetësim të gjithë qytetarëve dhe të gjithë OEQ-ve që merren me këtë punë. Shumica partive politike në
qytet, madhen Malzi, e kanë dhënë një qëndrim të vetë, edhe para 5-6 vjetëve, por edhe kohëve të fundit. Tani, neve duhet belas për t'i dalë për para, dhe për fatë të keqë, kjo platforma që duket nga Ulqini dhe nga Kalaja, është platforma e dytë e naftës në Ulqin, në detë, dhe hera 4 që po provohet të ulumtohet nafta në Ulqin. Dy herë në Ullisht, dy herë në detë. Disi pa vullnetin e Ulqinit dhe qytetarve tanë u prekën në zemrën e ekonomisë dhe në zemrën e identitetit të këtyre të këti qyteti, në Ullisht edhe në detë, dy herë në njërën, dy herë në tjetërën. Problemet të cilat i ceku propozuesi janë të gjëra, ka shumë probleme, kemi shumë ku se ku për të kapë dhe ku për shprej shqetsimin, por ajo që ka është më rëndësi që ne duhet të mendojmë sonte është se sa pyetim neve për të ardhmen e qytetit tonë, e fëmijëve tanë, për aspektin mjedisor, për aspektin ekonomik, për aspektin demografik, tjere tjere, për gjitha. Është interesant që bloqe geologjike ku kërkohen hidrokarburet në Adriatik ka të thotë në të dy anët e Adriatikut, edhe në anën e Italisë, edhe në anën e Kroacisë, edhe në mes të Adriatikut, por për një arsye shumë interesante janë shpërngulur nga Boka Kotorit sa më afër Ulqinit, janë shpërngulur nga një zonë që ka një histori relativisht të re, dhe janë shpërngulur në zonën e cila ka një zonë historike, identitare, shumë e rëndësishme, 2500 vjeçare, zona e Ulqinit. Dhe kështu mund spekulojmë neve më gjatë, edhe të ndjesim emocione e tjere tjere, por ajo që ka është më rëndësishme që neve jemi disa hapa mbrapa, hulumtimet atje vazhdojnë, kështu që disa kanë shpresa që do të gjejnë naftën, disa kanë shpresa mendojnë që nuk do gjendet, mirë po neve duhet të sillemi në mënyrë të përgjeshme dhe për këtë punë unë kam hartuar disa propozime dhe përfundime me të cilat Komuna Ulqinit dhe qytetarët e saj dhe OJQ-t dhe gjithë partnerët e njëzhet vullnet mirë do të kapen për një litar së bashkut për t'i dhënë zgjidhje kësaj problematike. Në bazë të thotë, nuk po lexoj, po lexoj tani përfundimet, do ndahen tani që ti keni të shpërndara. Në bazë të nenit 63 të statutit të Komunës së Ulqinit dhe nenit 112 të rregullores së punës së kuvendit, kuvendi i Komunës së Ulqinit në mbledhjen e dytë të seancës së parë të rregullt të mbajtur me 8 prill gjatë shqyrtimit të pikës 19 miratoi këto përfundime. Tani ta janë projekt përfundime që un po lexoj avash, lutem koncentroheni që ti kuptojmë edhe të kontribuojmë në këta. Pika parë, Komuna Ulqinit, përmjeti kuvendi, kuptohet, shpreh rezervën e thellë për hulumtimet për hidrokarbure në zonën detare Buz Ulqinit. Dë, Komuna fton qeverinë e Malit Zi që në formë transparente dhe bashkëpunuese të marrë pjesë në rishikimin e vendimeve që kanë të bëjnë me hulumtimet dhe eksploatimin e naftës në detë, duke marrë parasysh qëndrimet të qytetarëve të komunave bregdetare, aspektin mjedisor dhe atë ekonomik e demografik. Pika 3. Komuna Ulqinit fton të gjitha komunat tjera bregdetare për bashkëpunim lidhur me këtë çështje. Pika 4. Formohet komision parlamentar me pjesëmarrje të përfaqësuese të shoqatave dhe individëve të interesuar me detyrë që të përcjellë zhvillimet lidhur me këtë çështje dhe i cili do të raportojë publikut, kuvendit dhe ekzekutivit për gjendjen, informatat dhe hapat e mëtejm në këtë çështje. Pika 5. Obligohet ekzekutivi i komunës që brenda fatit 15 ditësh të përgatis informat të hollësishme për komisionin dhe të trajtoj këto aspekte. 1. Impaktin mjedisor në rast të ndotjes së detit. B. Analizën e perspektives e ekonomisë të qytetit dhe qytetarëve, impaktin në punësim, demografi, emigracion, infrastrukturë dhe aspektet të tjera. C. Analizë dokumentacioni lidhën me konsultat dhe shqyrtimet publike që janë bërë gjatë viteve 2015 dhe 2016 në cilet ka marrë pjesë Komuna e Ulqinit. Dhe këta janë disa propozime, përfundime, që unë tani do ju shumëzoj, së shpeti do ju ndaj, mendoj që janë korekte dhe ju ftoj që ti mbështesni. Ju falënderit. Sigurisht si, jam bëllë i vëzdisën, edhe për ju këtu, edhe për qytetarë nëse dikush s'ka që ka ban tjetër e në këqërë ne këtu në parlament, ju falenderohem, edhe atë nësi kënë gjithë
kohë për mëna, për cilë, nëse ka transmitim direkt, as dihën ka, se... Ka, kryetar. Kem një iniciativë e cila a çmua shumë shqetësuese, edhe me siguri janë shqetësuese të qytetarët komunës Sulqinit, dhe thonë iniciativa është e përbon prej kaq rreshtave. Kjo është e çmori vetë, më thonë se sa më rëndësi është si 20 fjali, edhe kjo iniciativë ka vjetë baram pak së paku tash një 5 vjetë munisë. Para folësi, kryetari i forës, Reja Demokratike, disa herë ceku se për këtë venim të qeverisë Molitzi 2016 nuk ka votua Gencin Imanbeku. Normal, s'ka votua, edhe shpesh herë cekë si unë, Luiz Shkereli, kam votua. Edhe kam votua. Kam votua. Por Gencin Imanbeku nuk ka këtu, por ka votua nga pozicioni i nën kryetarit parlamentit Molitzi. Me 2016, Gencia kanë nën kryetar i parlamentit Molitzi. Një mandat deri me 2020. Ka pas kohë, mi e kalzua, deri me sot, mi e kalzua revoltin ndaj qëllimeve të këqija të ati pushtetit Molitzi, s'keni nevoj me i dalë sot, ose liri me ba me kryja, s'kur kush, mi e kalzua në shumë nëra. Shumë nëra, djetë se si kalzot më të nësia në politikë. E para, e dyta, e lësot e kësaj dit, mundet më shpreje më skënësi, për kur nuk ka personalitetit të skënësijet më folë, sepse gjdo të dëtën dit në rjetën shëqërore Facebook, a kënë registri se kush ka votua, kush s'ka votua. Kam votua, më. Kam votua, sepse qeveria soqme, si gjithë se ulqinit e përkra, thotë si ajo pështon më linezi, pëse se kap një segment këtë qeveri. Po në regullë, në respekt janë përfunimet e ilirit. Ka në qojnë ata? Hajde, di dalim rrugët, analim, shkojmë të shkullim, ata, ose qka do me bo? Gjithë morën, a kënë tradici, nëse do në dishka për mos me bo, a me bo zhur me pluhun të formo komisione, edhe për pilo për funime, vetë personalisht, për respekt vetit, nuk do të votoj për asë për funime, asë për kërgjohë. Klubi i Partisë Demokratike dhe Socialistëve është i lirë, edhe i ju sugjeroj që t'ju përkrahin, por masi ta bjeni bajanicin të, e hajtë na spjegoj ne tash psi e pështon molin e zi ajo naftë atje, e jo nga me qitë prala, e me qitë plu në sënë qytetarëve, e kem një atje, hëshkojmë të këshirin shka bëhat atje, unë jam ken krej shtetet Skandinavis mje pa atë proces atje, personalisht vetë jam ken. Por nuk mundem me fol, asë kam plan me fol për atë pun, asë kam plan me bindi kanë për atë pun, sepse nuk jam jaft për atë gjanë. Por vete kam pa mësën, atë njërës i shkojnë me helikopter në pun. Por nësë aja është aqë e pa dobishme, për atë shtetë, pësi mundet me apagu helikopteri në shku njërës i të pun? Ata kam pa vetë mësën, e kam pa se si shpohet. E lë dhëtë me ditë se shka mjë spjegua, prej ku delaj gas, prej ku delaj aj uglën dioksid, ose monoksid, ose shka i thonë naft, nuk ka balë të atje poshë në ditë, pa ja shkam, a i shkam përdoret në shumë nëra profitabile, por thash prap, këta janë veç biseda jame, e lësdo mu lill dikush për këtë bised, por ajo rod, ajo loj, hulumtimit të gaznave, nëndëtësorë, i ka pështu këta vene. Qka stëm se ashtu? Nas një mënërë, po thëmë prap, absolutisht jam në dakord që të shqirtohet. Pa jodë të jetora e derin të të pësmlet, e lobame si Gjordano Bruno, s'kur i kanë thonë, si e ja kanë vunë turën e drumëve, edhe i kanë thonë, falë më burë se digme, thuj si nuk sielet toka, unë ka thonë, po thëmë se sielet më burë, bani shka dorën, pa jesë, një kënë mua sielet. Athe në të punu më njërzit. Aja është i nënshkru në kontrata e ranë me 40 kusur milion. Qka përbojmë në anë punë? Si jam për kur farë zgjidhjet kundra? Por jam për mos me qitë për politikë pluhun sëve qytetarëve. Por nëse kon mujtë, pushteti, me nëllë me flidhru balonat, se sot të përgjëndit mu trem me qilë gazetat, të në rrua gjdo strukturë politike, qka është drejta të në, gjdo nejë.
Pse se të anullojnë marë burë ata? Me thirë pushtetin marë tu? Ose, pse si keni thirë kur DPS ja kanë pushtet? Shtro qeshja, ku jem kanë asysh me 2-6 letin? A kem dikuj me ilonë logari, me arë, me navutu, edhe me nashit për facet zezë, shka ini të nabo? A por më duket si po kalon tradit kjo nëllëqin, si me qupë luhun këtë. Se nësë, ma mërmenja se mund të nalim atë punë. Menimi jem, a vetë jam me ju, menimi jem është. A i saher ka shkoj në punë, qërja ne mlepe të sho, atë skallë miri atje. Pajde më të organizojmë me 500, këshilë të arti, ditë të bojmë mirë, cërzen, shkoj me këshirë në shka bojmë atje. Në pajera, më në spjegua ta, që ka delë, a ka, me të vërtet, dëmtimet mlaja për turizm, a për bila ka noj sen, shka mundet me kanë një dobishe për komunë të lëqenit. Në përgjësi, mos bjem përfunime të cilat nuk mund të realizohen. Aja është qëllimi jem pëse kam dalë tu. Për ndryshe, klubi i Partisë Demokratike të Socialistëve është për çdo të mirë që i vihet komunë të lëqenit. Pa kur farë politiket, pa kur farë floskullash, por më duke qudë, pëse kem nejme fjetë tash 5 vjetë? Pëse? Për shka kem fjetë 5 vjetë? Se kjo nuk ka dje. Kontrata është e nënshkru me para me 2016. E dyta ma avonë me firma tira, me sa kam vetë informat, nuk jam informua, ati punohet, edhe në fundfunit, kryet ministri në qeverin e këti apostullit, në një vëzoti, se zinaf mi thonë apostull, ministri a i thotë si a jashtë shpetim për molin e zi, edhe një kjo pun e gjirë molin e zi prej krizit. Unë fështë një ta kishme pas jemi e detë. Para se të bjem në përfunime, me thonë, hajde mërë burë i tunë foltore, sa dalve të shizet herë, edhe na i spjego ata benefite, edhe na i spjego ata rezice se i kanose komunës lëqivetare të ulqinit në ta kjo pun. Se me qka shovet, ata nuk e kanë plan mjenal atë pun se vojnë azhuru. Por, si do si qoftë, na jemë pjesë e gjdo aktivitetit, komisionit, anketash, tona shkatini me i bo, por mduket si kjo meriton pak i vëmendje. Matë mole, se sa në tete e dishka, me afilua, me lanë përfunimet, me fornële, me e kem krye. Kam menuën, si vetë jam kënë shumë afer përbozimit të zotni kryetarit, mi e qilë këtë tem, edhe mi e lanë i ditë këtë jem matë, matë freskë, edhe mi e diskutua, mi e shtjelu mirë, kem edhe përfunimet, me marrë dhe përfunimit e doktor Ilir Qapunit, me i studiu mirë, me i analizua, edhe marrë në parlament konkret me i aprovua ata që ka është për mu aprovua. Mos kur farë hutijet dhe kur farë shqecimit zdo të me pas se jem në kundra, absolutisht jo. Si do më tash si jem kundra rich, të peresim shirë, me i dalë me i nali, po me i dalë me i nali, jo me folë, për nërës. Unë vetëm sa ma te përsi komend, ma si që në përmend një zoti Shkela, asë kam përmend, keni votu pro ose kundër, ju keni votu pro, edhe me votën ju jashtë aprovu kë dokument, në kena qenë kundër, e si subjekt kundër, me e potencuat gja. Kështu që më vjen mirë që tash jeni kundër, shtu a kam kuptu jeni për këto vendime, për këto propozime që i ka ba zoti Qapuni, në që ose vjen deri këndotja e ambientit, shkretët në, se qka mundet përmenot të kena. A kena mujtë ma heret, a s'kena mujtë ma heret, në kena mu se kur matë ndekët nuk e në me shpu, në kena mu se kena me kalun tokë, pësot nejse, janë pasuri naturore, pasuri shtetnore, dhe shfrëzohet, se nuk mundet në me qenë kur kunda zhvillimit, por ndetë, ta shë janë të vazhdu, neve mundet me nashku komplet i gjithë turizmi. A mundet në me nalë, e jonja është për me ba për pjekje që për me ndalë këte. Edhe normalisht kështu si thate ju, edhe ju jeni deputet me dihmu që për martë ata që janë edhe në ekzekutivin shtetënur. Le të vinë këtoa, le të nga spjegoj neve, kështu ndoshtë në këtë mjërë, kështu si keni qenë edhe ju atje në vend për me shigu, ndoshtë i duke se nuk ka ndotje, ndoshtë edhe s'ka ishë Allah s'ka, por ke ishë preventiv që për me nalë që mos në anodhkja, se s'kish me pas, as pesh, as turizm, as ja. Gjithë kja, dhe më thanë, kishën me shku në pusë që ka kena ba dheri tash. Unë besoj se gjithë kena me qenë një zëri, edhe kena me i pru tash në cilin formë për fundimet. Zoti Qapuni ka ba propozimet, normalisht, ata
janë edhe për më plotësu, për më modifiku, në mënyrë që muaj vetë për mëna, dikmu që mos të vinë deri tek realizimi i, dhe më thanë, këti investimi. Kena pasuri në balë, edhe pa naftë. Ka burime tjera, dielore, era, ka gjitha, ka mundësi ku mundën e me fitu energji elektrike. Por më shtim në të tema, këtu i kam gjitha diskutime publike që janë ba, edhe janë pytje shumëta. Unë edhe njëre përsis, revizioni shtetënor, kanë tërhek vrejtjen, se mali zi nuk ka mjetën mbrojtëse në qo se vjen deri këndotja e këti ambientit. Ate nuk e ka thanë 2015 dhe 2016, por e ka thanë me 20 mars. Senatori i revizionit shtetëtor. Më thonë, vetë diskutimi i në formë replikë të zotë Nina Zivcungut, ka zonë se saj pa pregaditë në kardhë për këtë pikë në parlament. Thotë, ashtë, s'kem ditë se shpohet në detë, për në tokë. Për shka votua me 2016? Për një aty ku ashtë a votua? Për një aty ku ashtë është votua. Po, se jo a votua, për një aty, po, keni, a detë ju me silë punë të rështu si intervenon ju. E para, e dyta, vetë kam votu vetë, se mshej se kam votua. Ju dini, ju ini eksperte, për ja prenoj. Ju lutem për qëtësi, ju lutem për qëtësi. Ju ini eksperte, vetë kam një gjutë, ju jam fjale, dhe kam një gjutë, do ini eksperte, për atë punë, keni kalzu vetin, për ekspertizëm. Kështu si, me thonë, të është 3-4 herë vjen e hidhë vetin, flet atër me fjalin tjetër, anullon atër qka ke thonë për parën. Me vota tua, thotë për jatjesë, me votat mija ka kalua. Ka kalua me projekti i hulumtimit në detin Adriatik. A me votë të fortë, së re, demokratike, ju i në kënë kundra. Sa kolaj me kënë prej tëllë të një deputet dhe një kundra. Shka të gjama kolaj në botë. Edhe me në fund fundit me i pas beneficionet qyrë se një formu si subjekt politik deri tash, ere sa kënë partia demokratike, socialiste, tana beneficionet shka mundit me i pas si subjekt politik nacional shqiptar me i pas i gjeni pas. Edhe tash kolaj marë në razgjoksin to. Nas kemë votua, por ti ke votua edhe të qytetartë me thonë qyrë, më shka në pas ka banke, shka në ka banke, në ka bon dam, në ka bon shef, por ju ju ka thirë njerë, ju ka bon shpiuna, ju ka thonë si një servila, e gjion pa thonë si ju kalon e se këthet i fjalë. A politik i thukë sa i ti? A por keni frikë me hinë të temë? Vetë u thaqë, vetë kam votua, jam kënë në ekskurzion, që me thonë, në vizit studiose, Norvegji, në Danimark, në Tana, në Stavanger, ku atë qendra kryesore eksploatimeve. Vismunem dikujmi a spjegua këtu, asë kam plan, atë shka kam pa. Por, hajde, bane, edhe shkojmë për parën. Mirë po, ju pjus, gjanë tjetër. A, thujim gjenje na, si parlament lokal. A, i vetë një rëzik, ka, ajo, po plasë ashtu se i thonë në bushëtina naftës, po vetë kam menuën se sot, parlamenti lokal, kam umlilë mjes natë, për ata shka është të ju ba pakicëve në malëzi, ku a zani ju i si Parti Nacionale Shqiptare? A kini ngritë zanin ju për lisë për shtetësi? A kini ngritë zanin si dorën laznit dhe motrat tanë si kanë shpia të tonë, kanë tokën të tonë, mos me pas drejtë më marë me shku në tokat veta? A përdoni më marrë me pralaboshe atje ku zdim nashë shkakate. Jo, jo, nuk ka, lutën, kjo, fjallur, vetëm, këtë në, jo, diskutim, po, ka dali e, se ta jënë temat kërësore, si adash, sot, kam pritë, kam pritë shirë martu, sot kretë, më lezi, atë që unë kam, për po, sulqinis më nëzam, e për shka bënë fjallë, për spastrim të qjetë etnik ma në të lizjeve, ku, atje ku jetojnë pakicat. Se slit një për atë punë. Apor do një musë postuë për një pozicijë për nesër nësësit. E, nuk ka aty, këtu du të mje thonë, mje një, dikush, se shka keni thonë. Me thonë, reziku maj math, që ish me nën letën i ka nëse tash, e deri me sot i ka nëse tash më lezi. Sa do si e në shmoni, e nën shmoni, munin i me thonë, shka do një për atë pushtet? Tasha reziku për më lezi, sepse diaspora, në plasi zemra për diaspor, kjajt me për diaspor, për Bajram diaspora, Ramazan diaspora, pash diaspora, kshnele diaspora, shka pëjbojnë të diasporës?
po e çfarosim se ekziston apo pak. Ata njerëzit kanë orë kallë atëherë në vjetë tu. U kam krejt familjen atje. Edhe këtë prejnë këtë foltore, thotë, se ka banë nana atë njerë si hi në tokë e të malë dhe vlazenve, të kushërive, e nipave, e mesave, e farefisit tem. E ju shkoni e merë në me pushotinat naftës, se për tjetër sensimi. Let minuta ka thonë, kur na dhe tri në dhefë cungu. Në dhefë lutëm, dërori, respekt 3 minuta. Zotni Shkela, hajde. Ju keni votu për me për hulumtime, a ju ishte drejta juj. Edhe sigurisht keni qenë bindun që ashtë regu, pas këtë shku edhe atje me pa, me atje nuk e di se ku keni qenë, edhe në regull, ju jeni dëshmitar që ishë në regull këpun. Bon. Kështu që studimit cilën ju keni votu, s'ka të bëj vetëm ulqin. Unë po vjen keq që ju nuk e dini që s'ka të bëj vetëm ulqin. Në thrasim edhe qytetet tjetë, ka të bëj me gjithë me të anë bërgjetit. Ju ka shëtësektu mund vetëm në detë. Bile njëna prej vrejtjeve ka qenë edhe atyne që kanë marë pjesë në diskutime publike. Pse nuk janë caktu verqa verqë. Pikat, që për me udit se ku janë, që mos më ardhjër kënë do tja e ambjentit. Kështu që kjo është dokumenti cili ka 700 faqe. Na duhet me qenë gjithë këtu inzani, me qenë kundra kësaj. Na kena pasuni balë. Na jena kundra që mu vazhdu hulumtimi naftës në detë. Le dalin në tokë, edhe le shpojnë sa dojnë. Por aty ku badë ndotja ambjentit, ku badë ndotja e detit, ku shkatrojë turizmi, aty e në kunder. Ndo është s'kena pas edhe në fuqia tjerë, kena pas frik juve, ke mujtë edhe ti për me votu kunder, ke mujtë ndo është aty për me qenë këtë pesën tonë këmenan për drejta tona, për me nani mua dhe neve, si dhe mësë kur ke edhe eksperiencë, se sigurisht si kur të kështë kundështu ti, në parlament për këtë, ndo është nuk kështë venos që për me qilë në kullëndime e bandet, për me nga delin në këtë pozit në artëna. Sa e përket pakicave, sa e përket shpionave, i dim kush janë, i dim i kanë etiketet, i dim e gjitha, por i dim edhe kush nuk janë. Sa e përket pakicave, na jena subjekte nacionale, edhe na kene me luftu për dejtët tonë. Luftomna, s'kene nevoj asë me pushë, ma s'kujja, për me qëndrimet tonë e që jabim në shumë. Keni kujdes pak në përdorimin e fjallorit, u lutem. Runa një një tjetën, se kemi nevoj të arum një një tjetërin. E, runa një një tjetën, u lutem, ju këshiloj, se kam pak vjetë, edhe ju këshiloj, rune vedin. Runa një një tjetën, se në jetëm zbashku të. Politika është satë nëse të dalim rrugë jashtë politiket. Edhe një gjamë, më palë dojë që pa të lënë kam, po. Vetëm këtë, unë mendoj këtë të propozime, ja ndeshta të ndihmoj edhe janë apri gjithë fjallin, janë apë gjilve, të propozime që ka lonë zotëria Ilir Çapuni, në klubin e këshiltarve, jemi dhe kurdu, edhe këta të inkorporojmë, formojmë, unë thashtë dhe njëherë, për mas me shku në diskutime, të përna delbonë, të taktojmë, lëto klub të taktojmë një person, ja kuptonë, një këshiltar, edhe të shkojmë, thashtë, urbanizmi një, sekretari për ekonomi një, edhe një prej stafit të kryetarit komunës, edhe normalisht i liri me qenë aty, nuk ka në gjithë dhe më uhes me ta, edhe me po, qka shtohet, qka mungot, edhe në qo sa është nevoja, më falloj që partë për të nëmë, në qo sa është nevoja, mëjmë mledhje urgente, që ho premtoj, Luigi është shumë dakord edhe Luigi edhe Partia Demokratikë Socialiste, por të i bojmë gjithë tjenë, të i kemë të bojmë i gjë bashkë, nuk ka nevoj të përqahemi. Falim dhejtë, urnon lojtë shredi. Nuk ka nevoja për kurfar tensionesh, për diskutim. Më thanë, unë nuk e kam vëhua, vetar si kam vëtua. Kam vëtua për këtë pikë, dhe kush zotë jeti, tash i 10 vjetë, tash me i 10 janë bëhë, një 10 vjetë si janë parlament. Kam vëtua për shumë gjana.
nuk e mohoj si ju, zotni, por mund vjen mirë mos i di këtë punë. Punën e servilizmit e punën e udbashave, punën kush ju ka kriju, as ju ka kriju, a e mirë me ditë, kam nusë si din. A të ashtë dikush me t'i spjeguë, dhe kam spjeguë. Por, pse nuk jam kanë kundra, vërtet? Këtë drejtë, plotësisht. Po s'jam kanë kundra që jasë deri te kapia e kërpores të shpallet zonë industriale në Ulqin. S'jam kanë kundra mu zonë çdo trotuar në Ulqin, fajen. Jam kanë kundra, nuk jam kanë kundra kur si gjithë këndërtim, si me pas frikë mes rrugës, nëse të ranë i tullë kërës, mu bon paleje, s'jam kanë kundra, vërtet. Nuk i kam njësë kërku inspekcion me punua në zezë, nuk kam drejt ekskluzive për disa gjona, si disa tjeri ka, se s'jam morë me trekti, jam morë me politikë, ka shumë gjona për shka s'jam kanë kundra, si ka vitë me kanë kundra. Dhe kërë ti e për atë punë, shumë gjona jonë si ka vitë me kanë. S'jam kanë kundra kur kem u linin si tonë e kem shmua jo na, por e kem shmua paranesh, me mija vjetë se është pëm e shajt, pëm e preparimit, pëm bile në Ulqin ekziston i anekdotë që gjdo djali ri i cili adasht mu fejua ka pas kush zdi se sa rëndë u lejë për me milë, si me pas drejtë, si bilet për me i me lilë feje, se martesë, të isha në këtë kontekst, se nuk jam ta manisimut, për shka me thonë, tona jonë regula ta, po nuk ju kam nije ju, si një kënë kundra, mu gjirë gjitha ju linë, fushë të ulqinit e mu gudit solitera, se më kënë vetë pushtet, ju i një kënë, që e kryva, po me thonë, aj u linë, ashtë i shajtë, sin Valdanos, sin Kravar, sin Shtoj, sin Shnjerq, sin Kryth, ashtë i shajtë gjithkun. Por që vetë se kam ditë se është i lidhur me lokalitet, a me gjithë se vetë menoj sa i shajnë gjithë konë. Por s'ka bon kur zonë. Vetë e moj menë kompleksin e agrullëcinit të në fryte. Hajtë shkota shëtë, mu ishme i mërenë. Falemderit. Unë nuk lërgoam për diskutim për asë një qështi, asë një teme. Propozoni së cilën të ndoni. Do është i urbanizmin, do është i inspekcionit, gjitha, komplet. Asë një teme unë nuk iki. A një këtë thani asë një. Asë një teme. Ska, ja, s'kam kryu në skuqan dina. Unë baj drejtën teme. Drejtën teme, si pas ligjit, njërë maksimale sa mune. Mos për vendet të lutem. Këtu ishtë tema e hullumtimit naftës. Kje ishtë se këna kry. Na duhet për menal. Na duhet për menal. Na duhet më organizu, na duhet menal. Se në qo se ka marrë deri kje shpërthimi e saj aty, atjena kënë me pas problemet shumëta. Për e tërsy, kjo ishtë parlamenti i Ulqinit, ku na propozojmë një këta përfundime që i ka dhanë zotni Qapuni, edhe shpresoj se kënë me përkratë gjithë, së bashku me ju, po marë përshy se keni votu, ashtu si keni votu, a ishë puna ju. Falemderit, zotri Nazif Cungu, e kalu pa gruni, më falni, të në që se shkom pak më rëngë, sa moj mësë, se kam shkuto, se të shështë. U lëtëm, sa ma shkort, se të fundë dhe përdalëm një që kam thonon që për me mëri qëllimi, nuk mund në ndryshe. Falemderit, kryetar. Urnohet, zotri. Me të vërdet, hullumtimet e naftës në komunën e Ulqinit është një temë shumë rëndësishme për gjithë qytetarët e Ulqinit dhe shumë ndihshme. Nuk kam dëshirë që kësaj temë të japim aspektin politik, edhe sa më tepër që krijohet një ishkriju faktikisht që krejt kjo gjë po bëhet për arsye politike, se jo për arsye tjera, që janë shumë më të rëndësishme se arsyeja politike. E them këtë për faktin se qysh në 2016 ishtë dash me e bon këtë punë që ka mëndon me bon nësat. Bile edhe popullin me e qunë protesta, edhe besaj që gjithë bashk e kishi mujt me dalë në protesta gjithë partit politike. Edhe kishi mujt keqes me i dalë për para atëherë. Me gjithë se të keqes nuk ishtë vërën kur me i dalë për para, por besaj që periuda dhe koha ma mirë ka qenë atëherë, edhe besaj që në atë kohë ka qenë shumë ma mirë edhe kishim përfitu qytetit dhe në qose nuk kite mu që të ndalit kjo diçka i të përfitu ma tepër.
ndoshta edhe koncesionarit i cili dhan një shpirt i tillë ishte kërkuar diçka që të investojë ose disa kushte për komunën e Ulqinit. Paktën që komuna e Ulqinit të pas diçka fitesë. Sot jam këshilltari i Lidhjes Demokratike edhe përkrahi çdo iniciativë që është për të mirën e qytetit të Ulqinit. E përkrahi edhe iniciativën e Forcës Re Demokratike. E përkrahi se mendoj që do të jetë diçka që është e mirë, mendoj se është e mirë e qytetarëve të Ulqinit për arsye se normal që qyteti i Ulqinit jeton nga deti, nga ekonomia e turizmit dhe është e vetmja pasuri që na ka dhuruar Zoti dhe që duhet ta ruajmë gjithë bashkë. Që mendojmë që mos të vinë deri te e keqja më e madhe e ndotjes së detit. Por atë që kisha dashur që gjithë bashku, megjithse nuk i dina as përfitimet as të keqen, ne nuk e dimë sot atë. Sa është sa mund të përfitoj shteti i Malit Zi dhe komuna Ulqinit nga këto, po as e keqja cila mundën që dyshojmë që mundet të vijë nga ndotja e detit. E përkrahim këtë iniciativë, besoj që paktën kërkohet nga koncesionari që të investohet diçka në komunën e Ulqinit nëse nuk ndalet kjo. Jemi përkras të kësaj edhe do jemi deri në fund nëse është e nevojshme edhe me protesta. Faleminderit ju. Përndet, dy fjallë shkot vetëm. Sa i përket kësa iniciativës forcës, këtu ishte interesante të ndigjom edhe partnerit e koalicionit, si shë diskutuan. Do shtë nuk do të dikmoj kur gja që të thomë edhe subjekti jonë në kuvendin e Malit të Zi ka votuar kundër kësaj ti vendimi, për nësat tani jemi besoj unanimisht një zëri që jemi kundër kësaj, për ne i kemi ndigju këta përfundimet që i ka edhe mirësh edhe e përgëzoj që i ka ba kolega Iliri, për në duhen e mi fitu këta, për qëka ish qëllimi, qëka arrim me këta përfundimet. Siç edhe keni thënë vetë, edhe siç e dim të gjithë, këtu është në shkru kontrata. Kontrata ku ka në shkru dy palë, edhe aja ka ta penaltit e vetë, në që është shkëputet e që bëhet me te e që si tek. Dhe me thënë që duhet të shqyrtohet mirë këta përfundime, a mund të arritet diçka, a më stjenë vetë të përfundime që ka me qenë me një copë letër, edhe s'ka mu shqyrtu fare, edhe s'kaj me pas asin farsej dhe më thanje. Thamë edhe dishka tjetër, na si komun kemi pas raste edhe shumë ma heret na kemi met pa zhvillimin hapsinor tonin, ku s'mund të planifikom na zhvillimin ton. Dhe më thanë që me liqë cilit keni qenë edhe ju në pushtet, edhe pse nuk keni qenë pro, keni ba shumicën atjerë natë nivel ku ishtërhek se cilit person prej neve, ja vetëm Ulqinit, mërën i veshtë në të gjithë komunat, për asë një mledhje s'kemi ba këtu që me që një përfundim kuvendit ose qeveris Malit Zi me që përfundimet që mas mu ba e centralizim me planifikimin hapsinorë. Kështu që na me dash me planifiku diçka në smunën për posë që duhet qeveria ose ministria për regullimin hapsinor duhet me pru planet që me na tregu qëka si tek duhet me ba. I ka që, fandet. Edhe jam për këta përfundime që që jemi kuptu fare mirë. Inderuar kryetari kuvendit, mendoj që është temë shumë e rëndësishme me diskutu, por duhet me pasë edhe kapacitet me diskutu për këtë çështje. Inderuar deputet ki qenë shumë konstruktiv sa i përket kolegiumit dhe gjithë kemi ratë dakord që me diskutu për këtë iniciativ që na obligan edhe statuti për me mujtë me nxjarë përfundimet
së bashku gjithë si komision cilin e propozove që me formu. Dhe, ne si këshiltar e kemi obligim, do më thonë, jo vetë për këtë çështje, po për shumë çështje, kur ka të bëj me territorin ton edhe me popullsin ton me diskutu. Tash, unë nuk e di pse ka marrë deputeti me aq tension, kur atje e ceka më herë, ka qenë shumë konstruktiv, edhe këtu puna se si i shpru një vendim, edhe nuk mund na më enal, mund na më enal. Na thjesht jena të i tentu me marrë disa përfundime që na obligojnë si këshilltar, a komunal, as komunal, është mirë me alan edhe kosë se si ka me shku kja ngjarje. Na dihet se gjithmonë si popull pakicë si na këtu kena qenë centralizumun, pavarësisht kush ka qenë pushtet, a kanë qenë ma herët pushteti i DPS-it, apo këj pushteti si ka arë tash. Mbregos fakti që flitet edhe për partijë nacionale edhe sulmohet në të formë, thu se ato janë fejtor për gjitha dhe këto punë. Unë i kishe sugjeru deputetit që edhe i kishe thanë që të dy deputet cilët përfajsojnë pakicët, si zotni Fatmir Gjeka, si Gjenë, si Neman Begu, kanë diskutu për të qështje. Edhe janë shumë aktiv, edhe për qështje në nështetësis, të në probleme dhe manë që janë, edhe mrenda me kapaciteteve sa kajnë. Tesh, a ishë gjysa Ulqinit me këtë qeveria sështë, na si subjekt politik jenë në opozit. Në këtë moment jenë bashkë me ju. Edhe nuk, më nëjë se pëse ishte natyrshme më nasurmun këtë formë si partit nacionale, për qonë në dilni, bërtit një vëritni, të shumë, në di se diaspora ndoshtë edhe ju duhet, se kontributit ty në e ka bëllë dhe pavarësinë e shtetit, po nuk është dhe me thonë si e një sjellë fartë mirë dhe ju ndaj diasporës, se në vitin 2006, nëse se kjenë në shtetësin e malit zi, ta kanë hjekë në shtetësin tjetër. Dhe kje shumë njerës në shtetet e bashkuarët Amerikës, cilët nuk kajnë ma si fartë drejtë të tu, edhe atë mundi me më konsultu me Nasere Sulbegun, mundi dhe me shpjegu bukur, në më anë, dhe në detaje, se si mundi me fitu atë drejtë në shtetësis, për kje e kini bo, dhe si e kini bo, për shfarë politikash, atë e qështje e subjektit cilit ju përfajsoni. Kryetari, ku vendit mirë, keni thanë, dhe më thanë, për këthejmë të kja temë, që ta formoni atë komision, ta janë disa propozime cilat janë napë nga Ilir Çapuni, dhe plotësohen edhe me mendime tjera, me propozime tjera, edhe kemi shumë gjana për cilat mund në me folë, sepse edhe marveshjen si e cekë këllë agroni, si nuk pëlqej një pjesë dhe më honë, jo për debat, po se për shdo gjatë të banë politikë, nuk është e vërtet, sepse nëse kena dalë, kena diskutu tu për bitumen, që ka këndu në ubojnë kryth, edhe për këtë ishtë dashë edhe ma heret me diskutu, po edhe tesh nuk është bojnë me diskutu për këtë qështje. Njajt ishtë dashë edhe për ka jetën e për shumë tjera. Na kena edhe marveshje si komunë Lulqinit e kena me për ndërtimin e parkut, akva parkus, edhe kur s'kena kërku lugari i pikuj, edhe pse e kena bojnë, për nësi kuvend, kur s'kena mle, edhe pse i kena provendimet. Na kena shumë gjana si mund në me kërku lugari, po s'kena kapacitet me bojnë asë debat njëherë, sepse sa fillon me bojnë një debat, fillon shamat në rëvedi, atë gjithë jemi mënyrë unanime që me diskutu për këtë qështje. Po ashtu ka edhe satë nga fasionu kërkesa 27 organizatave, cile në ndërgu Parlamentet Europian, Komisionit Europian për respektim të konventave në nshkruse cilë është edhe mali zi, që kërkojnë dhe mahanë pezullimin op edhe rishikimin e kontratet që ka të baj me hullumtimin e naftës. Ne si kuvend dhe më thonë mund të prumë shumë përfundime, sepse një nërta është edhe shkelja konventës e drejtës për veqeverisje lokale, në shkruse të cilë është edhe shteti i malit zi, sepse nuk i shpyt popullësia lokale. Dhe kjo është një e drejtë e cila në i cënu, po ashtu dhe si popullë autokton, kështë që mendoj që këta përfundime duhet plotësohen edhe të qiten për votim, nëse se të i banin këtë sanës tjetër dhe më hanë, duhet urgent edhe kuvendit deklaroj që i ka pru përfundimet. Faleminderit. Nuk e sho as pak të arsyeshme se ku ke gjithë vetin zëtëni Salaj. Mua ju mu drejtuhet ma ta si nërë tensionume, më duket si ma fort e ma me tonalitet edhe ma me zemër ke dalit
keni dalë ju në këtë foltore i tensionum se sa vetë, u kam fol për gjana kretë reale, edhe mune me spjegu kretë në rëshë, kjo a kanë i diskutim në përjet mejet dhe zotin Nazif Cungut, s'ke ma mërmenja se nuk ke kur farë nevojet edhe mduke që si as ka nevoj Nazif Cungut që të mbroshti, se nuk kam fol për subjektin për jam drejtu direkt Nazifit kryetarit të forcë, por ma mërmenja si për me pas nevoj, për me i dalë zot dikush, sa i dalë zot ti i kishtë dalë zot dhe vetë, se s'kem gjëndë keqe me ta. Këtu jem me shkembyje qeshtjet politike, dikush në këtë nërë, dikush në pënërë, por po më shudit nërë se si ke dalë në foltore dhe si ke folë për kërëtë punë. Këtër mërë sëtë një, diaspora janë vetë, e më së qudit në ju se vetë diasporën nuk e kam shfridzua, kur për interesa personale, as interesa tjera për pos familjare. U i kam krejt familjen në Amerikë. Në thonë, diaspora jam vetë, personal jam vetë. Qka ja banë diasporës, ata ti i pas këtë lanën, më të sigur të se gjithë mërë njëri kur s'ka fakte tjera, ja fut buqë edhe kalon non tjetër, vetë kam folë krejt tjetër sen. Për ligje, të cilët janë e konë shumë, më lejnë e zi sot në kam, s'ka diskutua kërkush. As DPS-i, as Partit Nacionale, as Partit Prosirë, as kërkush, sepse ata ligje Allah nuk ndalë në dritë. Ata janë veç të paralejmërua më zotë një salaj, kështë në që kur dirë shumë foltore, edhe kështë jithë me banë pojena politikë, baram dije materin për shka fletë. Ata ligje Allah nuk konë kalu as qeverinë, s'konë kalu as komisionin e qeverisë, por ju njësë një organ tjetër. Në thonë, saj përget, kësaj pun kaqë. Edhe po më të ditë se me që ku gjithë arsujen dhe me qka tranova atë shumë si ju piskova atë te për medalë të në foltore. Sa e, o s'ke që ti më në dalë sa dush dhe natës, sa kam plan me të këthuj mo. Por, po e, o shkurtoj, saj përket qeshtjes për naftë të, shqetsimi jem ashtë aj, si e përsërisë dhe zdalë mo në lidhe ma të punë, asë për asë kushtjon dhe më shku shpi krejtë, i tash, me thonë, sa nëra se si më nohet më përdërua nga Nazif Cungu, ka kërkush tjetër, i kam thonë me emen, më përdërua emni i Luis Shkrelit edhe tash e përdori dhe Naseri edhe i deputeti tjetër. Për qarësye, me 2016, anë e më shkrua kontrata parë, kontrata dëpë anë e më shkrua me 2017, me 2017 parlamenti i Molidzi a ban, e konë përban 42 deputetë. Ai njërë i cili ka drejtë sot me dalë këtu edhe me radzjoksin si unë kam naluaj proces në parlamentin e mollit zi, a i kite dalë për i parlamentit edhe s'kite bon këvorum për më pruvenimi të mos mundoni me rana me habit popullin. Politika ka herë abstenimi ose votimi kundra ka ma vleft sa e votimi pro që shë ti ke bon këvorumin për më pruvenim. Shka ka rëndësia jo? Naseri, zotni Naseri, thasi, as partia ti nuk a kenë për këtë punë. As genë si sa kenë për atë punë, unë pas kam pa pas faj. Sa deputetin i kenë jo atërë? Pëse se keni lëshua sa onë të nëllë me metna me 36 vetë, me 35 vetë? Si e kishin për unë avenimin? A me nëni se në poblit marë? Aja është problemi si vetë më nëmi e spihu ju. Jo se si ke votua. Pëse ke mundësua më prunë venimi? Pëse ja ke mundësua parlamentit Molidzi me kvorum aqë të carum, afer kvorumit, afer përbamje se cila mundëson funksionimin e drejt parlamentit dhe prumjen e venimeve, pëse e ke mundësu, pëse e kanë prezent aty, pëse s'ke dalë jashtë. E shkurtova, kam krye, ka vit në dalë jashtë, edhe sot më ardhë, edhe mje shpal, qytetar nerit, edhe me ilon urnin e kalorësit Skënderbeut nëmër një. Më thonë që, a e ka bon këtë punë, se jo me nej aty në kryetari parlamentit, a, kam votu kundra. Jo mërë djallë, s'ke votu kundra, tia ke mundësua, mu prunë i venim. Bile, mi e vun pesh, ma faj kohaj se vetë. A kanë prezent aty. A i ka vjetë medal jashtë, me morë tatë Naserit, medal jashtë dhe ne me nalonë vetu në të që lusha, edhe mësë me prunë venimin. Kështë mësit, mërë në veshtë, mësit përzini sa honat. Mësit përzini sa honat, se s'dini mi e gjithë atër, cidhja plot e cidhja bosh. Falim dhe, zotri Luis Shkeli, u lutem. Sabria, Sabri Salaj. Sabri, më falë, një minut. Në që se komën si Jasmina, lutëm. Ajtë, lutëm shkurt. 3 minuta të ndërpres. Shkri punë mos, shkoj. Shka me janë me nëjë gjithë natën, du. Inderuar deputet, kur fiti për materin edhe proceset, jam njësë shumë i mirë.
Me kushtetut në 2007, e dini në 2006 e keni pru kufinin dhe rekut ka drejt me pas në nënqësti. Kur fritëni për diaspor, tri motra dhe vlani kam diaspor, vetë jam këtu. Një ajtë si jo, me siguri shumisën e familjes e keni atje. Personat cilat kanë lej, kanë lind në komunën Ulqinit, momente si se kajnë në nënqësin, dhe në 2006 nuk kajnë drejt me pas edhe në nënqësin e malit zi. Ju o keni bo. Ata nuk kajnë drejt, asë me votu, asë me këmarë, asë me këmë pjesë tu, asë kërë gjallë. E para. E dyta, kur flitni deputet, nuk ka qeshtje në parlament malit zi si nuk ishtë diskutu për deputetit edhe tem, si nuk ishtë diskutu për deputetit nga Simon Begu. Duhet me potencu edhe deputetin Fatmir Gjeka, i cili për dy qeshtje, për hulëmëtit nafs edhe për këtë liqë për cilin të thori nuk e njëhë një materjen, ka pas disa diskutime. Po nuk ka qenë parlament, po ka qenë mendimi i ti personal si ishtë kundër në deklarata. Ligji ishtë të përpunu, në gjatë dina. Edhe i dina edhe mendimet e ministrisë në branqme që ka janë. Tash, forumin, sa për informacion, forumin nuk e ka bënë në kryetari i parlamentit Gjenci Niman Begu. Ai vendim ishtë votu në qeveri në 2017. Jo, du të me ditë këtë punë. Ja, e keni votu ju. Në ministri. Ju jeni ata si e keni votu. Ai nuk e ka bërë këfërumin, po keni bërë ju këfërumin. Nuk ka votu Gjenci Qeveri. Asë nuk ka marë pjellë qeveri. Një lutem kolegë shqiptar në respektoni pak. Në respektoni pak. Do është allë e kena përzi, e vërtet. Po, mendoj që na takan me diskutu kur përkiten edhe drejtat e pakicëve. Ja, smines. Kështu, faleminderit. Faleminderit. Ajde për procedurë ka procedurën, falë, duhet për procedurën, që me botësh, të shkanë regullat, për procedurën ka Nazifi. Edhe ju lutem, dhe me thonë, Nazifi, Jasmina, edhe s'ka ma kërkush. U lutem, e këpuzajon, edhe s'ka ma kërkush. Vetëm sa me sjaru, këtë që ka folë deputeti Shkrelo. Kur është votu këtë vendim për hulumtimin e naftës në parlamentin e Malit Zi, aty kanë qenë 47 deputet. Dhe më thanë, nuk ka qenë Gjenci 42 që me dalë jashtë edhe për me mos të mundësu votimin. Kanë votu 39 kanë qenë pro, kundër kanë qenë 5 edhe të përmbajtën kanë qenë 3. Edhe diçka tjetër, Gjenci nuk ka qenë në atë kohë në kryetar i parlamentit, për ka qenë vetëm deputet. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Jasna, urna. Hajde, o lutëm shkurt, se kena fillu me bo pak, ka fillu fushata pa dhe zelore, hajde. Respektoni pak njani tjetin, respektoni pak mund që më keni votur në këtë foltore, respektoni, ta respektoni njani tjetin. Hajde, urna, urna. Lidhur me këtë qeshtje në iniciativës klubit të forcës re demokratike, po këte deshta dhe për këte dhe mora fjallën të diskutoj, është shumë mirë dhe gjithmonë dikush është i pari, kujtohet të bëj diçka, të marrë një iniciativë dhe e përgëzoj atë. Po e mira gjithë mirave do t'ishte që të vi me përfundimet përbashta nga të gjithë klubet, a janë ato klube të partive nacionale apo të partive qytetare, nuk ka lidhje, pra të bët një komision, të mahet një, ose këte që i propozoj kryetari i kuvendit, pra të formojmë diçka, të i përkrahim përfundimet e Zotit Çapuni, me gjithse ato përfundime më duken më shumë si pasqyrim i situatës se sa si kërkes për ndalje të këtyne punës këtyne nafta nxjerrësve, si thiren këto. Diskutimi i Zotit Cungut ka qenë që të ndalet, ndërsa përfundimet e juaja Zotit Çapuni më duken më shumë si pasqyrim i situatës. Mira kishte me qenë nëse vërtet do na të qëndrojmë kësa iniciative dhe të luftojmë që të ndalet një e keqe, nëse është e keqe,
që dëshohet ose supozohet, atëherë të marrin edhe mendimet e klubeve tjera, të marrim edhe mendimet e nëse ka dhe ndonjë specialisti, pse jo, po gjithsesi iniciativën dhe përfundimet e juaja i përkrahim. Ju faleminderit. Faleminderit. Ndëgjoni tani, më fal Florim, të jap fjalën vetë pak. Gjithë të kam mundësi prit një minutë. Ndëgjoni, na kështu diku do na më shku me këtë diskutime. Toma qëndrojmë, dhe me thonë, në kolegiumin e përbashkët që kemi pas me kryetar klubesh, kemi ra shumë dakord, gjithë kemi kenë si me hindrën ditës, edhe me dalë me përfundime. Ka dalë Iliri me përfundime, unë s'po thamë që ta jonë ashtu fiktive. Unë jam të dhënë një propozim që me dalë për situatë. E mom ku vendin kur dëni në urgente, inkorporojmë këto përfundime, formojmë komisionin, jo komision që me krypun, por komision i cili kanë më kënë pjesë, partit politike, kanë më kënë edhe u thartë dhe njerë, kanë më kënë edhe ekzekutivi pjesë e saj. Edhe në njërë që të bidi ju përfundimet, që pojë qaktohemi tash, na, unë kur dërën, 9 ora më nëme, 9 ora më nëme, e mom në, shumë më rëndësi kja, këtë du të dine, unë e di, unë që shumë rëndësi, edhe unë thamë, më shkojmë më tash me të regu, këtë e ka alëbëru, edhe i diri, edhe në zifi, edhe tonë e këni alëbëru, se kështë pikë shumë më rëndësi. Por pikë më rëndësi është që në milonë fundin saj, e mos më najtë të diskutu këtë natën të. Që ose më ndigjoni mu, propozimi e ma shto, që është edhe prej kolegiumit. A shto. Dhe me tonë, për fund, këto që ka lonë në liri të kjenë pjesë, por normalisht të kjenë pjesë, nuk ka problem, një antari klubi, s'ko me mora këto për të kryetarët e klubeve, të partive. Marin pjesë një pjestar për urbanizmit, marin pjesë sekretari për ekonomi, mu sekretari apo përfajsu si ti, se nuk mundu mja mu sekretari, edhe dikush për i stafit të kryetarit të komunës, që ka në staf atje, me marë pjesë. Edhe mundu me shku një të informimin e komisionin që se një dekord, dhe votojmë edhe këto, që ka loni liri këto, të inkorporohen, të jenë pjesë e tyne, edhe këna krypun, në mëndëmas të shkyh në matë të thonë, a jeni shumë të akortu. Unë, si kur kë komision të kryin punën, unë e thras më ledhe në nërë urgjente, edhe më shkom matë, që Floris, në farës të mojë fjallën, po të lutëm se në i kemi më bëgatë se janë shërtu gjilët a gjona, po me gjitha të urno, ke fjallin. Edhe sa ma shkor të lutëm, se jemi lollë shumë. Jeni lollë ju kryetar, të ndëruar këshiltar, të ndëruar antar të ekzekutivit. Tanin këtë moment këtu jena për një pik mjaftë rëndësishme edhe shumë të ndishme. Edhe gjatë shtjelimit dhe diskutimit të diskutantave këtu kam prit që kjo pik ma shumë të nabashkoj se sa të kryoj këtë përflasje të përfitimit këtyre pikve të politike ditore, po pavarësisht kësaj, unë si këshiltar nga Levizja Qytetare Perspektiva, plotësisht e përkrahi iniciativën dhe përfundimet dal nga forca dhe këshiltari Ilir Qapuni, por në ndimes, po sugjeroj, në ndimes të këti aktik, të këtyre këtë përfundimeve, mendoj se duhet me pa tjetër të thrasim një kuvend ditën e 15 me njëherë si të pregaditet materiali që do e pregadis ekzekutivin në bashkëpunim me pushtetin qëndror. Edhe në qëse ishte mundur, pse jo të marri pjesë dikush nga Ministria e Financave apo nga Ministria e burimeve ekonomisa, burimeve natyrore që shtjelon që të vijet në spjegoj gjitha risqet, pse shpreh këtë shqetësim, sepse si kuvend nuk besoj që kemi forcën për të ndalë, por si kuvend kemi forcën për të reagu dhe për të kërku të paktën transparencën. Shqetësimi, nëse nisem nga shqetësimi personal, që kam unë, shqetësimin personal më shumë e marë nga deklarata nisur dhe shprehur nga shpia shtetërore e auditimit, e cila deklarohet qartazi që këtu ka mangësi në fillimin e procesit hulumtimit të hidrokarbureve në detin Adriatik që po ndodhë Buzulqinit. Dhe pra ndaj them që duhet të ndërmarim të hapa
E në ndërkohë të fitojmë informat qartë, sepse akoma nga gjithë neve nuk është se kemi një dokument që qartë të shpreh qarë po ndodhë dhe qarë po veprohet, ose qarë ka kontraktuar më alizi me kompanitë dhe qarë po ndodhë. Falenderit. Të ndëruar, po shtovani, në nuk kena nevoj për me bisedu për këtë temë shumë. Në në kolegium kuvendit jena marrë vesh tanë me përkrah iniciativën i forcës. Erë, në të është e përkrahim, erë s'kena nevoj 100 herë me përstrit këtë gja. Erë, atë që kena folë, herën i kalume në kolegium i kuvendit, kur kena thanë, në tanë e përkrahim, kanë qenë pi pozite, pi opozite, i kena përkrah, erë, në të është pa i përkrahim. Këta që kemë folë kolekt, lidhje me komision, 100% jam dakord, ere klubi socialdemokratave ish 100% i lidhën me këtë gjatë që ka thanë. Sa muna në me fitu, si vend turistik, prej kësaj, qka desi me fitu, ma mirë me fitu diçka, se mas me fitu asë kur gja. Dhe ma thanë, në që se nuk reaguet, nuk mundet me fitu kur gja. Në që se reaguet, diçka mundet me fitu. Pse jam të thanë këtë gja? Në ena vend turistik, të ishte komunët turistike, mazëla, nesër, me nëllë dhe një gja, e nuk kena sigurim, as një farë sigurimit nuk kena në qo se derdhët nafta në detë, qka mundet neve me në pritë. Për një atë, si thohet, 100% për krahë këtë iniciativën. Për mu, erë për socialdemokrate, nuk ka as një farë lidhje kush ishtë pozit, kush ishtë në pozit. Aja që ka ishte mirë për ta neve. Aja që ishte keqe, ishte keqe për ta neve. Dhe me thanë, politikë të madhe, nuk kene nevojë në me ba politikë të madhe, asë muna me ba politikë të madhe, në lipe në me ba politikë për këtë qytetin i vetë. Me gjanat vogla, muna me fitu shumë. Kur gjatë jetër. Faleminderit. A ka mundësi e momer, në zolte. Evo, poštovane odbornice, odbornici, poštovani predsjedniče, ja se rijetko javim stvarno i ali mislim da nema potrebe, jer ovdje ima puno govornika, tako. Što reći o ovoj inicijativi? Mislim da najbolje govore neki prethodni veliki propusti koje je napravilo ovo rukovodstvo i ovaj parlament u zadnjih 5-10 godina, tako da mi obično kasnimo 5 do 10 godina. Ovu inicijativu možemo, ne znam kako bi paradigmu napravio, kao pustimo piromane u šumu, a onda tražimo vatrogasce. Ili možda plastični primjer, K1 i K2. Znači, mi 10 godina nismo mrdnuli da sprečimo nešto što je prijetilo kao crni oblaci koji se nadvijali nad gradom i velikom štetom koja će nastupiti, nego smo tek kad nam je skinuto za računa, onda pokrenuli inicijativu da formiramo komisije i tako. Slična je situacija i sad. Ja ne znam, vi ste ozbiljni ljudi, ja vas smatram za ozbiljnu partiju, zar zaista mislite da ćete nešto postići ovom inicijativom? Ja mislim da je inicijativa veoma zakašnjela, mislim da je pucanje u prazno, i ne znam kako drugačije da obrazložim ovu inicijativu osim marketinškim političkom inicijativom za buduće izbore. Zaista to mislim. Jer mi imamo, što reče kolega Škrelja, veoma ozbiljnih tema sada. Malta ne, vanredna situacija u Crnoj Gori. Mnogo loše stvari se dešavaju i mislim da bi tu trebali se srediti pažnju. A sad, trošiti sad i inicijativu i vrijeme ove skupštine na stvari koje su u ovom momentu sporedne, kojom zaista mislim, bušenje je počelo. Zar zaista mislite da ugovor na 700 strana ne, ja ga nisam čitao, niti vjerujem niko od nas, ali ne predviđa takve situacije. To su multinacionalne kompanije čiji ugovori su beton, znači nema tu da mi sad nekom inicijativom pokušavamo nešto postići ili zaustavimo bušenje. Bušenje je krenulo i mi smo zakasnili 5 godina, ako smo mislili nešto da postignemo u tom ugovoru. I
Zar mislite, je skoro bila neka velika katastrofa, ne znam, prošle godine ili pretprošle na Floridi, ne znam gdje, gdje su multinacionalne kompanije pristale da plate ogromnu odštetu. One ne ulaze u ove poslove bez osiguranja, bez trostrukih osiguranja. To bi trebali, ili jer to zna veoma dobro. I ne znam na koji način mislite da promijenite, od ovoga nema ništa. Znači, samo jedna politička, marketinška priča je, kao što sam rekao, i nema tu ni zero šanse da nešto promijenimo u ovome. Eto, hvala vam. Momere, hvala. Ajde tu doći, samo vas kort. Se jemi shumë afër me formuar komisionin dhe me vepru. Sa ma te për si flasim humim kohë, ju se dëni për mu. Unë në dëmë, falë. Mamere, nema ovdje nikakvog marketinga jer nemamo razloga zbog čega to da činimo. Apsolutno nema marketinga ovdje. Bolje spriječiti nego liječiti. Neke stvari nismo ni znali, a sad i znamo. Ova firma koja je u konzorcijumu ovih koji rade bušetine, samo u 2011. godini je imala 711 izliva nafte. To su pitanja koje se postavljaju. Sada smo mi pogledali dokumentaciju oko toga. Mi smo zaustavili Vadanos. U Vadanosu je trebalo da se radi. Ova skupština je to zaustavila. Nema gradnje u Vadanosu. To smo mi ovdje kompletno svi skupa smo zaustavili. Da bude rekreativni centar, a ne da se gradi tamo Kubuk, Sluksi, kompanije koje su bile. Ako budemo, ja se slažem, imamo mi dosta pitanja. Pokrenuli smo mi ostala pitanja koja nisu bila marketinška, nego su bila egzistencionalna. Pokrenuli smo pitanje vezano za stanje u budžetu, o čemu ćemo pričati. Ima dosta tačaka o kojima mi treba pričati, ali ovo treba mi da zaustavimo, jer nema nama bolje ekonomije nego turizma. Turizam je naša glavna grana. Ako se bude more zagadilo, automatski kompletno sve će da propadne. To je to. Palim dejit, ne zve? Tani, ulutem, zotri kshiltarë, se na kemi edhe 2.4 në ditës, edhe një që ka mësërit diskutime, po më pa diskutime, ulutem, sa më shkurt të tjeni të respektojmë regulorin edhe mu, edhe unë ju të respektoj. Se kemi fillu shumë diskutime, po mërim aty ku kam lonën propozim, që mas e lidit kam lonën propozim për formimin e komisionit. A jeni dhe akord formom një komision? Edhe, ikim etim e propozime, se cili klub i kshetarë tja propozime, dhe tri se këtëra shku jemnë. Ma vonë? A lonë për ma vonë, a do një tashë? Hajde urnone, në tash me shku me një herë, mas me banu më i lirë, që në dëni më hajtë. Ma mi propozimet i kena tash, mi pas emnet edhe nesër të më mlevë, me këtë tëme. Falim derit, unë kisha vetëm procedurale. Si të toni, urnone? Jam dakord me përfundime që ka pru doktore Ilir Qaponi, por mendoj që në ato përfundime ka nevoj që të hënë shumë gjanë atjera. Unë kisha mendu që gjitha ato përfundime, komisioni që formohet, ti hartoj ato përfundime, të shtoj diçka ma teper, të kërkohet diçka ma teper, edhe me njëherë mbillet kohendi dhe aprovojmë, kur ta aprovojmë një përfundim, tjetë një përfundim që ka dalë për i komisionit, dhe më hanë tjetë i plot, se edhe ka nevoj, besaj që ka nevoj që në qo se do në melan hapsire dhe tjerve, që ta hartoj një përfundim tjil, që nuk ka gjanë që të kaloj, dhe më hanë mendaj që ka nevoj ma teper mushtu. Në qovë se jeni dakord. Dakord, unë edhe njëherë për ju them, ta formohem komisionin nërë gjonë edhe të korporojmë propozimet e ti edhe të mojmë ledhe urgente për këtë. Urnon, të rritë që puni. Ta konsideroj këtë si fjalim përfundimtar të mbyllim të debat. I falemderoj gjithë shqiptarët, edhe të që kanë bërë debat, edhe të që kanë përkrahur të iniciative që kanë parë, e kanë parë qëllimin e mirë të kësaj, dhe thot, nuk kam dalë një pari për bërën dhe një protagonizm këtu, por përshprej asë shqecimin që në ka qyteti, shohoje qëtë, gjithë qytetarët, për ta i dhen ngjyrën e këti institucionit. Neve jemi disa hapa me vones, edhe nuk kemi nevoj tani për ta sërë zgjatur këtë pun, unë mendoj që neve sonte duhet dalim me disa përfundime, që neve shprejsim shqecimin e tjere, formojmë komisionin, edhe kë komision letjet, profesional, e kabile me detyr
për qenë tërë kohën a jazhurnuar komisioni ad hoc i këtij kuvendi, që do ndihmoj ekzekutivit e gjithë tjerëve, do bashkëpunoj për jo për të bërë një komision e për mos bërë asgjë, por për ta nisë për të bërë diçka ashtu siç është bërë edhe me raste të tjera, avash avash, sada që të mundet le ta bëj. Kështu që unë propozoj që ti votojmë këtë përfundim sonte, formohet komisioni, japim emrat kryetarit brenda 2-3 ditëve deri të hënën, edhe formohet komisioni në atë përbërje që e tha kryetari, edhe do të fillon punën. I ndihmojmë edhe kryetarit të komunës, edhe gjithëve të tjerë kontakton, bëjnë do të thotë gjitha këtë çka duhet bërë, edhe neve jemi në rregull me procedurën edhe me të. Nuk e mohojmë, do të thotë jemi disa hapa mbrapa. Hajde dalim përpara. Ju falënderit. Ndëgjoni. Urna Leonor, hajde. Leonor. Edhe me këtë përfundojmë, edhe shkojmë o nja punë propozimin bashkë me këtë që kalon Iliri edhe Adisa, të dhe unë jam e lodhëm për kisha kërku vetëm seriosisht me në pru raportin për ka një në keni me të bërë që ala raportin se kena këto asë se keni në nënshkru, asë në keni pru që mos përfundoj vetëm i shformu komisioni edhe të mest ashtu për ka një ala se kena regull jeti, shumë regull. Ndë gjoni tani, kështo është puna, ashtë mendimi e mashtë edhe mendimi i kolegiumit që kemi marë që me kënë krejt në zbashkut. Forca, PD-ja, PD-së-ja, PD-ja, krejta, me kënë bashkut tëmë. Nësë pa di, më më thonë se ka parti plaqë që qërëzotit, me formu një komision unitet shtatë, shko me em në një tesh, me propozu edhe prej urbanizmit, edhe prej këtërajt komunës, stafit ti që ka atje, edhe sekretarit për ekonomi. Aty me propozimet e Ilirit me shikuru, mund në me shkutet në propozimet të një, asin, a do në me bo bashk, a do në me bo bashk, e bon bashk atër, i në më dhështë në kolegion, në kënë tonë dhe kort komisionin, propozimet e Ilirit me inkorporuatë, sa e në vanu zvanohna, në të hanën e më mledin që se është nevoja, që është problema e punë, kur dënë jo, pa në do në me shku bashk, nuk do në me shkutet me munda, në qëllimi është me shku në përmëndoj si parlament zbashko gjithë si në kolegium kanë kënë shumë dhe kort edhe me shtinë në nditës për një propozimin e forës të rejtër modike shumë jenë atë të të po nuk kea nevoj, nuk kea nevoj me shtinë votim i lirë më falë se për të thamë si shok nuk kea nevoj për arsysë se gjithë jemi me formu komision jo komision që është formu që tha shumë e Leonora për ka njësh por një komision i cili ko me punu edhe që kena majtë mljadhen shumë shpejt. Pa mi më duhet me korporua të kushtetës, më të shkome një onë propozimit një onë. Inderuari kretar, vetëm që ti japë ndihmes që ta deblokon. Jam dakordën për ta? Në regu. Me shku në komision. Proceduralisht, duhet votojnë. Ok, fanderit. Ati, proceduralisht, e hapim votimin me vrejten që në thatë ju për përbërje në komisionit. Hapim votimin, votojmë, kush është pro, kush është pro, edhe procedojmë me gjatë, formohet komisioni, vazhdojmë me të kreata tjera, etjere. Fanderit, po duhet hapim votimin, duhet të mbyllim. Këtu, se shohë këtu, nuk mundet, më fali lirë, ke eksperiencë, edhe në politikë, edhe në jetë, nuk mundet me shku me përfundime të cilët, unë nuk më milon tash për tash mendimet e minja. Unë i tash e kam marrë, këtë tash e litëdoa. A kuptan? Kuptoni pak drejtë. Unë jam të tonë, formohën komisionë, atë tjesh pjestarë, të tjesh kryetarë, të më një gjo pak. Nesër, ullënu, i konporojme, edhe mendimet e minja, edhe tujat, edhe të hanën mom kuvendin burë, tjerë zakonëshëm, ose të regullë, s'ka nevoj tjerë zakonëshëm, e mom të regullë, apo dhe, pa s'ka nevoj mora burë, pa s'ma shtyri dhe me mundohën ato, urno në zërë cungu, adja. Në kolegium këna kënë tjerë zakonëshëm, për atë punë për thamë, edhe unë jam të thonë që të tuhet me i kënë përru, gjithë se, nuk në jam kundra, tërë kjo. Unë mëse se, kja shfare e qartë, të gjithë jenët një menimit. Po që pra? Këtu janë të propozumën përfundimet. Në këto përfundime është formimi edhe i komisionit. Ai komision kam i marë parasysh edhe këte përfundime, edhe qka kam e dasht, komisioni edhe kam i zenu. Shtu që përfundimet janë gaqëm i kene atë gaqëm përfundimet. Shtu që voton përfundimet, formot edhe komisioni në barësaj, komisioni kam i marë parasysh edhe këte përfundime, qka kam e shtu tjetër, kene me parë këtu. Dëgjoni, edhe një herë, a ka mundësi, nuk keni kam dëgjoni, unë na jemi tonë dhe kort me këta që ka dhonë tu, por nuk mundëm me shku me i votu këta edhe me formu komisionin, por nuk mundët e nuk shkanë,
Nuk shkën sa të kamun për uente, nuk mund më shku. Unë jam shumë dakord me ta. Por komisioni, edhe që e liri tjetë kryetore ati komisioni me inkorporu këta. Por në do më dhona na, edhe na, ato përfundimet tona. Në do me votu gjithë bashkut. Edhe tom, edhe krejt e sha, krejt spektri politik, ashtë pro i komisioni të dhe më qepat. Në të më stazë gjasim mo, është i dëni për mu. Pa problem. Edhe një herë. Si në kam dëgjoni, se mojë më dhjo mund këtë shku puna mirë. Nderuar kretar, unë kam dorëzuar këto përfundime qështë në orën 6:30. Edhe i kam përpiluar, i kam përkëthyër, edhe keni pas bile me obligim për t'i shumëzuar vetë, edhe për t'i përkëthyër vetë, këtë punë e kam bërën. Edhe i kam dhenë janë shpërndarë pak parë. Është obligim, baza ligjore e kam cekur, nini 63 i statutit, nini 112 regulores, i cili parashef që kuvendi sjell për politikat, qëndrimet, tjere tjere cilët i ka, sjell për fundime. Është meritore, dhe thot, është propozimi i joni për të hedhë votim, se cili do shprejh demokracinë e vetë, qëndrimin e vetë, duke votuar pro, undër ose abstenim. Ka që kërkuam, falënderit. Sa i përket të në përfundive, që mendoj se duhet nëmi ndihmu njëni tjetërit këtu, edhe se këj kuvend, kur prun vendime, përfundime, ata vendime, përfundime dhe të shpallën fletë zërtare, dhe me thanë që ju jeni të kërku sonte që me vu këtë në votim, edhe mandej kja mundru, me formu komisionin e mundrukje. Dhe me thanë që edhe bile-bile sa duke shku prej këtyne përfundime e këto, ashtë në kundështim me atë se qka janë shkrymën përfundimit, me atë qka deklerohet haptas këto. Haptas deklerohet që mu nalë, e këtu ishë mu rishë qërtu kja. Dhe me thanë që ishë e nevojshme, këta janë baze mirë, ta janë baze mirë për fundimet, është e nevojshme që kryetari sonte, kryetari kuvendit të thonjë një feli donosi se zakluqa, vetë për fundimi, që mu formu kë komision, edhe që ka detyr që kë komision ka detyr që ti marë për bazë këta për fundime, edhe në mledhin e parë të kuvendit të shqyrtohet e për fundimi komisionit. Në ka që më nëjë se kejsh... Ashtë masë e qarë që gjithë kena një qëllim. Dhe me thanë komisioni, me u formu edhe qka është diskutu, edhe qka këme diskutu komisioni, kanë me ba edhe përfundime, edhe ma djano se këta, edhe kene me diskutu gjithë bashku. Asë si farë, mos marveshe këtu nuk ka. Kështu që letjene edhe në këtë mërë formimi komisionit, i cili kam i marë parësysh këta përfundime që jetë janë dhanë këtu. Atjeren, a kanë me hekë një gja, a kanë me shtu ma në te, a ishë pun tjetër. Një qëllim kene gjithë bashku, që me mujtë për me ndiku për ndaljen e kësaj se qka është të njothë. Falë mirë. Falimderi, kryetar. Tanë ndoshta dhe nuk ishe nevojë që më të fjallë dhe të Nazifit, me të vërdet qëlimin që ose ishi mirë ishtë që të bëmë gjithë bashku. Edhe atë që ka kisha dashtun, edhe subjektim politik, mendoj që në këto përfundime, mund ngonë ajo që fjallia apare, qile që duhet kishte qenë të edhe mund ngonë, që të kërkoj me njëherë ndalimin e hulumtimit. Dëmonë, këto nuk eksiston ajo. Dëmonë, pra ndaj tham që ose na bim përfundime, atëherë përfundimet duhet, si tha dhe kolega jonë, duhet dalin fletore zërtarë, janë përfundimet si i bjenë kovendit. Dëmonë, gjithë bashkot, me komisionin e formum, kryojmë, përpilojmë përfundimet dhe ata përfundimet na gjithë bashkot dhe i votojmë. Falim dhe. Gjithë kemi një qëllim, edhe qëllim shumë të mirë.
Më shkom tani me kokëforsi se kokëfort jam vet. A kupton? Por ta gjem një mes, a më kuptoni? Naseri Zulbeku valla një propozim të mirë. Formon komisionin ku mund na me votu. Komisioni formohet që pjesë e kësaj e këtyre përfundime të jenë edhe të atë. A jeni dakord këtu? Zotri, pjen pjesë e saj. Po mu hirni fjalisë bon çameti. A jeni dakord? Zotri këshilltar. Zotri këshilltar. A ka mundësi? Jam që qoni, a ka mundësi tani këtërt e klubeve dalin e të prononcojnë, a jeni dakord ose jeni dakord, mas tjesim në qka që jena bashkë, jena të edhe të ndam. Formom komisionin ku për bazë të kenë edhe propozimet e forësëre demokratike për fundimet, dhe më honë, formom komisionin, po si bazë të kenë edhe këta, të kenë pjesë e ty në përfundimeve, në bazë të kurdo, a jeni dakord? Zotri Lojshkele, a jeni dakord? Më palë veç pak. A jeni dakord të formom komisionin? A jeni dakord gjithë të formom komisionin? Atëhere, Muhamere, izvolë, izvini. Ta të flasin më burë. Evo, samo da se nadovežem i na svoje izlaganje pojedinih poslanika. Nemam ja ništa protiv ove inicijative. Ja sam, kao i ranije, rekao da ona je veoma zakašnjala i bojim se da ništa nećemo postići s ovim. Ako se neko misli da može da zaustavi bušenje nafte ove, pa to su multinacionalne kompanije koje su desetine puta jače od Crne Gore. Pa što mislite da ugovorno 700 strana se oni nisu zaštitili, jel? Koliko stotina miliona bi nas koštalo da mi i možemo zaustaviti, a sigurno da ne možemo. Ma ništa ne vjerujem da ćemo postići ovim, ali evo ja kažem, postićemo inicijativu, pa makar jedan od zaključaka da bude postignuti, da postignemo neki pogodak. S druge strane, svi govorimo o negativnim stvarima ovog bušenja nafte. Pa ako neka predviđanja predviđaju od 30 do 50 milijardi zaliha nafte ili plina tu, to bi sigurno donijeli benefite Crnoj Gori, kako mislimo izaći iz ovog dužničkog ropstva. Sigurno je da su rizici veliki, kažem ja, postoji možda, ali i tehnologija napreduje. Nemojte zaboraviti da je ministar kapitalne investicije pre neko veče pohvalio ovaj ugovor i rekao, nije ga sramota da kaže da je izuzetan. Znači, vodila se računa i u tom momentu sigurno je postignuto najviše. Ako imamo takvu potvrdu od ove vlasti za taj ugovor, a zašto moramo na neki način pogledati pozitivne momente ovoga ugovora o bušenju? Pa nemojte misliti da ova inicijativa, počela inicijativa, buši sa, mi tražimo sada da, a nema smisla više. Zašto si malo iz teme, ali što ćemo, ajde, neka. Idemo dalje. Škojem Urna. Urna, edhe të njërni. Urna, Luj Shkeli, ajde të lutëm shkort, edhe të tecim. Bëllo, jo urna më rëpur, urnas, nuk jam të të pëngu. Ec, hajt, ne propozim që lëna se e nëve të krym punën. Atet kolegiumi që kina marë bashkë. Njëma, s'ka kolegiumi. Na, i qyshën fillim, pa morë parasënjë se disa jonë s'ka përcivje dhe jonë zeje, për me lënë diskotim qyshën fillim, jem kanë qartë. Doktor Ilir Shapuni ka prunë përfunimet. Hjellin votë. Shka do një me shku ma agjat kur ka njësë përfunimet. Nuk di shka lëpë një ma të e për ju. A për tash bela si belqenjë përfunimet. Për shka do të me votu në kazoni? Kazoni për shka do të me votu. Nëse kem pas diskutimin rrëth këtë punë, jem zeja nej, doktori ka prunë përfunimet, ja pëse mëse mi të rjek. Po në kjo se i ka të rjek, atër të rjekin dhe piken. Për shka me diskutua, për shka me veç në kazoni, qka me votuona, nëse zdo me i votu i të përfunime. Në gjdo parlament, a logik, mas debatit, vjen i përfunim të shka. Këtu në kemë përfunimin. Komuna Ulqinit shprehe rezervë të thell, për, a banu një gjujt e kikë që se ti të kretarë, a përthuat një gjujt, apo? Lutem, Komuna Ulqinit shprehe. Lutem, që të si,
Ta janë propozimet në emën forcë nga doktor Ilir Çapuni. Komuna Ulqinit shpreh rezerve në thellë për hulumtimin për hidrokarbure në zonën detare Buz Ulqinit. 2. Komuna fton qeverinë e Molizi që në formë transparente dhe bashkëpunuese të marë pjesë në rishikimin e vendimeve që kanë të bëjnë me hulumtimet dhe eksploatimin e naftës në det, duke marë parasysh qëndrimit të qytetarve të komunëve bregdetare, aspektin mjedisor, lehat ekonomik e demografik. 3. Komuna Ulqinit fton të gjitha komunat tjera bregdetare për bashkëpunim lidhur me këtë çështje. 4. Formohet komisioni parlamentar me pjesëmarrjen të përfaqësuesve të shoqatave dhe individëve të interesuar me detyrë që të përcjell zhvillimet lidhur me këtë çështje dhe i cili do të raportojë publikut, kuvendit dhe ekzekutivit për gjendjen, informatat dhe hapat e mëtejnë. 5. Obligohet kuvendi i komunës që brenda afatit 15 ditësh të përgatis informat të ullësishme për komision dhe të trajtojnë këto aspekte. A. Impaktin mjedisor në rast të ndotjes së detit. B. Analizën e perspektive së ekonomisë e qytetit dhe qytetarve, impaktin në punësim, demografi, emigracion, infrastruktur dhe aspektet e tjera. C. Analizë dokumentacioni lidhur me konsulta dhe shqyrtimet publike që janë bërë gjatë viteve 2015 dhe 2016 në të cilët ka marrë pjesë komuna e Ulqinit. Çka, pse ikni, pse keni, pse frikohni? Çka keni frikë, pse doni mi të rikë të shta? Lutem, sjellin vot, edhe na votojmë për ta përfundime. Edhe, s'kem shka me folë ma gjatë. Çka, s'ka problemi tjetër, zishtë problemi keni? A je, dojë se për dhe dresë, a je me fundu komisionin në Ulqinit? Por, komisioni zotni, kryetar, Mit Sokoli, këtu pika 4, të obligon mu formua komisioni parlamentar. Por masi pruhet, përfundimi. Atëherë i obligueshëm ja, të formojmë. Ja, ta përfundimi më merr kopru në më formu komisionin të parë, ne. Ja, komisioni të parë. Ja, të parë komisioni. Po ju mos mune përparën, a do në përfundimet na? Ja, më fal. Si e propozojmë na çka? Ja, mune ti më propozova po. Ja, të fal. Fal se tash ti, zoti kryetar. Tash e kam seriozisht. Ja, më fal. Më fal. E ke na ke bën shmongje tron, para se herë. Fal, ban. Në interes po, në interes. Çka çmoj? Por s'ma ka morë menja se kjo të vënaqon dherë dhe letura, rendin e ditë së ta provuëm, e ke nrua, e ke shtërvillua, edhe e ke lonë pikat rendin e ditë në fund, me në zonë natja këtu, tash na për i këtë qeshtje, ju lutëm për funit e, ose klubi i partijës demokratike të socialistëve, me sinceritetin matë nathë, e lëshon ku vendin dhe shkon shpi, se nuk jem kukla me lujt dikush me ne, kem pas diskutimin, kem përfunimet, përfunimet votohen. Qa komisioni tash? Pikrisht, ju si kryetar, ju s'keni kurfar propozimit. Propozim ka dalë forca, iniciativa a kanë forca. Forca ka, i ka da këshiltarve propozimit. Heret e voni ka da. Kush e gjen vetin se mund të qojnë gishtin për këtë pun të qojnë? Kush s'munët mos të qojnë? Zi që ka në tragedi me jilë vot. A do menaj gjithon të një gjatë to? U kërë punon vërë? Lutem. U kërë punon. Atëhere, atëhere, lumëshi, falenderit, ndëgjoni, atëhere kështu, unë vetë, po flasë, sekretari kuvendit, rrimë mas atyne që jemi marrë veshtë, mas propozinë që jemi marrë veshtë në kolegiumin e kryetarëve të klubeve, me formu komisionin, edhe unë vetë, me keqardje, përfundimet janë shumë rregull, por nuk jam dakord me përfundime të njëanshme. Unë jam për përfundime që kemi marë bashkë. Unë këtë jam lideru me qindë votim, por unë pa thamë për veti, kështë mendimi im, që në që se jeni dakord ju të forës së rejtë dhe përfundime me të rjeka në formu komision, shumë regull. Në që se jeni për me kam gullës, vetëm me këta, unë kam thonë kam komision parlamentar, ashtu jam marë veshtë dhe asaj rri. Edhe jam dakord që ne me kënë zbashkut. Propozime, dakord janë, të në regullë, s'pa thamë që janë atë, por unë shko e rri në te, që e në marrë vesht në gjithë zbashkut, me formu komisionin parlamentar, i cili ka me pru për fundimet, në gjoni ka me pru për fundimet, edhe se onë të keni me majtë, kur të do një jo e mamë, nuk ka.
nuk është tashmë na imponu, në qoftë se ai votom të përfundime, mirë tha dikush, ta duhet të bëhet fletë zotore, kemi janë mirë. Un jam me një mendimit. Kto mundën gjatë komisionit, jam i votuar na këta. Na votu komisionin, e këtën komision ti inkorporoj, nuk është problem. Por jam i votuar për përfundime. Ja, komisionin pakta. Ama burr ha fal, ha. E që asë më në votim, që është probleme e punë. Në lejë kemë, jo më e burë, jo e burë. Unë seriosisht kam menun se i kam në fund për sot, se me të vetë e më kujtetë. Unë në lejë shiri. Por mos në është dërvilo, mos e holo pitin asë shumë më burë. Zotë një kryetarë, nuk është e drejtë, me respekt pasachem për ty, nuk është e drejta e kryetarit saunës me shëdërvillua e ndërlikua diskutimin. Iniciativa për qeshtjen e hullumtimeve në funin e bregdetit ku ka nëllë afer Ulqinit e ka njësë forca e rejë demokratike. Nësë kemë hizitim për atë puna, nuk në gjikim asaj punë. Nja, kush e ka qëmu se duhet me diskutua për këtë punë, ka darë në fëltore, ka diskutua. Doktor Ilir Qapuni, bazë të asaj që ka qëmu si iniciator i vumjes në rëndit saj pik, ka përpilua përfunime. Nuk është të shëtë se është duhet në me diskutua lejësat për këtë punë. Kjo hilët në votë, kush ka qijet më këtu, votën, e dreta parlamentare, dikush zvotën, ta kryim këtë pikë, vetë nuk shëtë se kemë me gjanë pa thonë këtë asë. Mas kësaj, shohim atër këta rila, e dhe vazhdojmë, së mune na më formu, përshka më formu komision? Se të altisa e reperën, përshka? Po në shlejla morë vështë. Jo, po përshka me formu komision se? Komision për fundime. Po jo, në burika i kemë përfundimet, mos me i papas përfundimet po. Dhe janë përfundimet një. Po mos me papas, o kryetarë, mos me papas kur farë përfundimesh, ashtë logikshme. Por ta konë shmu si përpilus, si inicuus, i këtë saj qeshtje, konë bëllë përpilimet. Dhe parlamenti duhet me mërë qëndrim dhe i tëne, o i pranon, o i refuzon. A shkë puna? Si të shkë, duke, o mos dalë, në regullë, unë nuk po e asim së Allah i manë. Ndë gjoni, unë po e qesta në votime, protonsohet se cili këtari klubit. Këtar të klubeve, këna pas mbledhen, ja, protonsohet, problemi ashtë, mirë, doni me qitë votim, urnoni. Për propozimin e forësre demokratike, dhe cishë zotri shiltar Ilir Qapunit, kush është për përfundimet që i keni përpara, mos të lexoj, apo duhet bërë dhu minë dhu. Ja, u shikova të tëmë dhe përdu mi o thonë të fjallë, në regullë, në regullë. Kush është kundra? Përmbajtën. E ndë gjoni. E tani, krejtë diskutimit si i keni bo, tonë keni votu kundra soj që a keni foj. Përveç e lirit. Elon me ju. Përveç e lirit. Shumë regullë. Mu vjen mirë që ka kalu edhe... Inshallah bëhat mirë, po pa komision, pa kombinim nuk kështë kënë, pa nërshu dhe që kanë të. Por me gjitha te, në regullë, e cim dani, kena piken tjetët të rendit ditës. Jo lidhëm, shqirtimi i iniciatives së klubit të kshitarve të social-demokratë për shpallin e rrugës dërë Anon Vërnë Half, e cila shtrijet në nga ish hoteli Galeb dhe hoteli Albatros zonë këmësore, së pa tjesë me lezu mua mljohë, urnoni zotri. Zëtri Luj Shkeli, po lutëm, a ka mundësi të ndëgjohemi? Urna, zëtri, keni fjallin. Ndëgjoni, e kam me një lëshim që e kam baon, ju kërkoj falje, më ka kërkun në klubin e këshiltarve, në klubin që këna pas, në klubin në këtë kolegjum, me lezu një pytje që nuk është lanë përgjegje, pytje këshiltarit. Unë e kam harrua te, të është të ledzojnë, e latë pyte qëtajtë se nuk banë të se, të ledzojnë. Nuk ka kosh mu përgjegja zë janë, është të ledzojnë. Kërkes e tia, që ka me banë? A kënë kërkes në kolegium? Urnoni të tri. Të është një tem relaksuse. Urnoni. Sa dhe në relaksiru i se tema, e? Vërsa ma shpejnë mosh me ledzu. Oke. Dhe në lovë për nërë, të më drejten, si vlovë. Të ndëruar, poshtovani, na e këna dorëzu me 8 shkurtin 2021-in iniciativin
klubit socialdemokrateve për shpalljen rrugës Arnold von Harfi, cila gjendet prej ish hotelit Galeb deri ke hoteli Albatros për një zonë shëtitore. Poštovani, molite se da za prvu narednu sjednicu skupštinskog zasjedanja uvrstite kao jedno od tačaka dnevnog reda inicijativu od bolničkog kluba socijaldemokrata Vuci za proglašenje puta od bivšeg hotela Galeb do hotela Albatros pješačkom zonom. Usvajanjem ove odluke stavile bi se van snage posljedne odluke o regulisanju saobraćaja na teritoriji opštine Vucinj od dana 10.6.2019. godine u dijelu pješačke zone, bezbjedni pravci za kretanje učesnika i posebne tehničke mjere za bezbjednost pješaka u blizini obrazovnih, zdravstvenih i drugih ustanova, igrališta i drugih sličnih objekata. Dio ulice Arnold von Harfi od ukrštanja sa ulicom Kosovska sve do skretanja prema ulazu u plato hotela Batros u periodu od 1.10. do 1.6. subotom i nedjeljom od 14 do 24 sata, osim za vozila sa posebnom dozvolom koju izdaje posebnim rješenjem nadležni organ lokalne uprave za saobraćaj. Obrazloženje. Više nego evidentno da se ove prethodne odluke skoro niko ne pridržava, a isto tako maltene da je niko i ne kontroliše. Svjedoci smo svakodnevnog divljanja i življavanja automobilima i motociklima kako danju, tako i noću. Tako da je više nego opravdano negodovanje svih ljudi koji šetaju sami ili sa svojom djecom. Ova trasa puta je postala više nego opasna po šetače i pravo je čudo kako do sada nije došlo do težih saobraćajnih nesreća. Iz ovih razloga smo smatrali da je krajnje vrijeme proglašenje ovog puta pješačkom zonom. Predlažemo da ukoliko se osvoji ova naša inicijativa, da ona važi u vremenskom periodu od usvajanja ove odluke do 30.4.2021. godine. Malo prije sam naglasio da smo ovu inicijativu predali skupštinskim službama 8.2.2021. godine. Također, od 1.10.2021. godine pa do 30.4.2022. godine i dalje bi važio ovaj režim pješačke zone. To znači da bi u intervalu od 1.5.2021. godine do 1.10.2021. godine važio režim saobraćaja koji bi ova skupština usvojila. Fizička i pravna lica koja imaju svoje objekte. Ljute, majte se da li kjeto je... Sporim se ono za tri šetače. I obavljaju poslovanje na ovom potezu, imali bi pravo prolaza tokom čitave godine, koji vozila sa posebnom dozvolom koju izdaje posebnim rješenjem nadležni organ uprave za saobraćaj. Predlažemo postavljanje elektronske rampe na početku restorana Belveder, čije bi aktiviranje bilo moguće elektronskim karticama, koje bi bile dostupne licima koje su usko vezane za ovaj potez. Također, pristup na ovoj trasi bio bi omogućen vozilima MUP-a, hitne pomoći i službi zaštite i spašavanja, kao i komunalnoj policiji i javnom preduzeću za komunalne djelatnosti. Nadamo se da će našu inicijativu podržati ostali odbornički klubovi, jer se ovdje radi o bezbjednosti i zdravlju naših građana prije svega. Što se tiče parkiranja vozila potencijalnih korisnika pješačke zone, njima stoji na raspolaganju parking prostor javnog preuzeća Parking Service, gdje se u periodu korištenja ove zone ne naplaćuje parking, a koji se nalazi na platovu bivšeg hotela Jadran. Za realizaciju ove odluke potrebna su neznatna finansijska sredstva za nabavku i ugradnju elektronske rampe. Ja bih htio samo da naglasim da smo na kolegijumu predsjednika Skupštine bili jednoglasni da se podrži ova inicijativa, tako da se ovom prilikom zahvaljujem svim predsjednicima odborničkih klubova koji su se saglasili sa ovom našom inicijativom. Bilo je nekih prijedloga vezano za period korištenja i tu nije bilo nikakvih problema po pitanju završetka perioda korištenja, a to je 34. 34. znači jedan dan prije 1. maja, kada je logično da u tom periodu faktički počinje turistička sezona i da to ne bi predstavljalo nikakve probleme vlasnicima objekata duž Borove šume kao i hotelskom preduzeću Albatros kao i ostalim fizičkim i pravnim licima koji imaju svoje
objekte na tom potezu. Ostala je samo dilema vezana za početak korištenja nakon završetka turističke sezone. Mi smo ovoj inicijativi predložili da to bude 1.10. Međutim, mi nemamo ništa protiv da se taj datum, sve zavisno od turističke sezone, kako će se odvijati i kako će biti situacija sa COVID-19, da se taj period možda odloži za 15 do 30 dana, odnosno da ova odluka traje faktički do 15. oktobra ili eventualno od novembra, 1. novembra. Kako bude odlučila većina odbornika ove skupštine, kako se oni budu saglasili, mi nećemo ništa imati protiv da se ova odluka faktički i pomjeri za 15 dana ili za mjesec dana. Falimderit, zahvaljujem. Edhe unë mendoj që prej një nëntorit dere në fund prilit, dhe më honë këtë më mama, se i e dakord me të... Asi farë probleme, dhe më honë këtë që jena me përgjena më atë mirë. Unë mendoj që s'kena nevoj. Zotri kërëtar, ne që se... Ka shumë me tërkesët që me prej nëntorit, nëntorit dere në prilit, fund prilit. Ere kja periuda, dhe më thanë prej 30 prilit, deri me 10 orë, kishëm upru vendimi këtë kuvent kishëm upru vendimi qëfar masës kishëm marë në këtë periud, dhe më thamë prej 1 maj deri me 1 vjetin muj ose deri me 1 mletin muj, dhe më thamë aje ishtë si të votojnë kja ishtë faktikisht baza për me votu për këtë shumë drejt, banë dhe që ka dalë se i ka lakën fulltore propozusi. Në që se me lejoni lidhe me këtë pytin e qëtare, nuk ka shkon përgjede, janë shumë pytin e qëtare që se lanë përgjede, urno. Na e kena dërzu këtë, unë e kam dërzu këtë pytin e qëtare. Atur e pak mikrofonin se shumë dopni, i fije. Na e kena dërzu këtë pytin e qëtare me 8 shkurt 2021, par nuk e na fitua si në farë përgjede. Pa e leze. Dali që opshtë në ulësim pokrenit inicijativu za rekonstrukciju i adaptaciju pašine kuće? Obrazloženje. Evidentno je da se pašina kuća koja se nalazi u centru grada nalazi u veoma ružnom, napuštenom i oronulom stanju, jednom riječu predstavlja ruglo našeg grada. Ona se nalazi u neposrednoj blizini starog grada, najstare ucinske škole Boško Strugar i pravoslavne crkve Svetog Nikole. Prema istorijskim podacima, ista je sagrađena 1742. godine, a sagradio je skadarski paša Jusuf Čaušoli, po naredbi sultana Mahmuda, čiji je cilj bio suzbijanje piraterije na Jadranu. Poznato je da je pašina kuća nekada bila spomenik prve kategorije pod jurisdikcijom Republičkog zavoda za zaštitu spomenika i kulture sa Cetinja. Ono što je nekad krasilo ovu nekada jednu od najljepših građevina u našem gradu su ručno rezbareni tavani, kao i ručno rađeni rezbareni obod krova koji se protezao čitavom dužinom oboda krova, a koji je vidljiv još dan danas na nekim mjestima. Ovaj objekat u sadašnjem stanju svakodnevno predstavlja i potencijalnu opasnost po građane koji žive u ovom dijelu grada, a posebno za djecu koje se igraju u i oko ovog objekta. Ministarstvo kulture inače 2013. godine kroz program zaštite i očuvanja kulturnih dobara izdvojilo 12.000 eura za izradu konservatorskog projekta, ali ovaj novac preusmjeren negdje drugo i za neke druge svrhe, nažalost. Pašina kuća je upisana u registar nepokretnih kulturnih dobara kao dobro od lokalnog značaja i upisana je u list nepokretnosti pod brojem 607 kao svojina opštine Ulcin. Iz gore navedenih razloga predlažem da opština Ulcin zajedno sa Centrom za kulturu što prije stupi u kontakt sa relevantnim ministarstvima i institucijama kako bi se definitivno posle više godina pasivnog čekanja napokon krenulo u realizaciju ovog projekta. Falimderit. Falemderi dhe juve. Urna, ka njëherë në nënkryetari komunës, për ti moment. Mëndaj ti. Atëherë, falemderi shkryetarë. Urnoni. Lidhur me propozimin klubit socialdemokratve. Normal këtë vendim duhet mi pregadit sekretariati për qështje komunale nëse votohet këto, par unë sëtë kam pas në zyre personat të cilat
kanë hotelin atje, konkretisht ka bajme hotelin Albatros, atje për momentin kena 10 plazha, 8 restorane, 2 hotele. Ata nuk janë dakord mu myll rruga deri me 1 maj. Shtu që edhe unë jam i mendimit edhe në bised me kryetarin e komunës, kena ra dakord që propozimi mund në ru me qenë prej myllja, nëse mundet e ta kanë propozu, ta thamë gjuhën populore ma mirë me vu 4-5 lezheqi policajci. Pse mu myll me ramë? Ka disa restorane që janë të ju pregadit, dojmë me punu dhe dimnit. Por, nëse kja nuk mundet mu ashtu, me dhej se kërkesa aty në ka qenë mu prej, mu myll rruga prej me 1 nëntor, deri me 30 mars. Ja, deri me 1 maj, as deri në tetor, par prej 1 nëntor deri me 30 mars. Deri me 30 mars. Deri me 30 mars. Ata në prill dojmë u pregadit, ata me 1 maj dojmë hap lokale. Së mundëra me jamajt rrugën mëllë deri me 1 maj. Në regull, edhe zëtri shqetari ka thonë një dakord për jullë, nuk ka thonë qështë. Në normal, pa ka sen hyu me intervenova që i mas të votohet dhe ma unë nuk në regull. Në regull, në regull. E ka thonë që ka problem për jullë. Sa i vinë gjavës ty dhe mund gjithë dhe në intereson e me kënë një qka mirë. Urna. Lidhje me këtë propozimin, me iniciativën, unë këtë e kam propozu bile para viti 3. Mese në inën, kam vu pytje, shka keni marë, të farmasa shkeni marë lidhje me këtë, edhe kam kërku për shërbimit kuvendit mi ba si loj iniciative. Po një mënyrë, e shafë dhe të arsyshë shumë atë që keni thani, jëzët një hoxha, shka ku që na, si jam unë ndjeni, ato eksisten edhe një plan. Me planin që eksisten, na si qytetar nuk kena as drejt kalese. Për atë, unë edhe e kisha tërhek iniciativën, sepse kam qef me ditë qëfar planit eksisten atje. Qëse eksisten plan që neve, si qytetar Tulqinit, na ndalohet e drejta kalesës në përpyllt pishave, atë heran, edhe në qëse na vun rampën, kena me pas një karizma tre. Më kuptan që qytetarët kanë me qenë të kufizumën për drejtave të shruzimit të pasunis. Une, për këtë arsye, se une kam kërku në pyllë pisha dhe mu vu pri fillimit Galebit, derin të Albatrosi mu vu më smulan më kalu, edhe për imen kam pa që kalojnë shpejtësit madhe, për menoj që nuk mund është një efektiv, nëse nësë jenat njoftumun me plan. Aty dikur ka egzistu një plan për ndërtimin e spitalit, për mushkni. Edhe aj plan ka pas bekimin e kombeve të bashkumona, por për fart keqë na kena pas të njerë që kanë qenë tunë, mështë kalë gjithmonë në kritika, edhe aj plan pa kuvend është ndru. Është nëru në visoku izgradnju me ndërtimet në alta, ku basha e organizatoria protestave e kanë nënshkru planin, dhe na në qëse edhe e kena pru planin, ku neve në nalohet drejta kalesës, ku fizën edhe automjetat, atëheran në kena me pas edhe një blokim i shqyrzimeve të mirave që ne i ka falë zoti. Përëndejte, Leonora, ndëgjoni propozimin që ka lënë këndonë socialdemokratet, kohën, periullën që e tha në kontakt me qytetarët, zotrinën kryetari, unë e mendoj ju që kuloni ma te personë, unë jetaj në normalit, por unë mendoj që një qytetari u duhet në të kohë, unë e mendimi jem ashtu, duhet një qytetari, unë e dëgjaj që aty ka levizje me makina që rëzikohen jetë njerëzish, e ju për mu si të doni, por unë mendoj kështu, që thallën në kryetari, unë mendoj ta me vretin që dha kryetari, në kryetari, ta votojmë, por kjo duhet përpunohet në sekretarit me mëndi komunale, që të kuptohënë, duhet dalë në qërtim publike, ka apa kun, por ta votojmë si iniciativ. Amë këmonë, si iniciativ, e sot e mëllatët që kjo është diçka pozitive, mendimi e mështë. Urnoni keni fjallën, falë se u mora kohë shumë, urnoni. Inderor e kryetar i kuvendit që mas të zgjasim shumë. Bravo. Kjo është iniciativë. Bravo. Tanë gjamat në i komentan. Elë e vrejtë e si të të rjek, Luigi kret i komentan. Për nuk mundam me votu, pa votu me iniciativëm në burtin. Mas të banë kret me na. Hajt. A kuptan?
Nuk munda me votu iniciativen. Në kolegium kena rënë dakord që me shku si iniciativa fort, me shku dhe iniciativa e kena përkra, që me pru përfundimet edhe me nabë mëndimet tonë. Nësë munda me votu iniciativ. Nuk munda me votu iniciativ. Nuk e nje kërkoshtë të punë. Që që mas qa flasin dhe 7, të nabin propozime, dikush 5, dikush 7, të shmo si dhujt i popo janë shtë duhet, në 5, 7, 8, se duk në keqë. Këtë propozim vendim, e po nënë si dhejt të sekretarati ku ke punu edhe jo. Aje pru në mënyrë për punumun, edhe na votom si dojnë me votu. Unë e të thashë. Që që në skena që ka me votu për iniciativë. Po mirë është për disa përfundime që i ka në cekë dhe mojnë propozusi, ishë mirë mi pru. Me obligu dike... A mund atë të votojnë si përfundime? Papa, është do të mi shkru. Së mund atë votu kërë skena kërë gjatë shkru mërë. Puna, agra. Përndej, kërëtarë. Të nderuar kolegë dhe kolegë, sa i përket iniciatives të socialdemokratëve, unë mendoj që qyteti ka nevojë për një shëtitore të tillë, një shëtitore të kemësorëve, se ne për qytet kërkon nuk kemi vetëm munda me ira plas, pas me na pengu makinat, munda vetëm ira plas madhe, edhe kërkon tjetër. Por, çka është më rëndësishme? Më rëndësishme është çdo vendim që bim të konsultohet grupet e interesit. Mendoj që grupet e interesit në këtë aspekt janë gjithë ato lokale apo restorane, ato objekte të cilët kanë ushtrojnë veprimtari ekonomike. Mendoj që nuk mund atë që të votojmë një përfundim tillë sot pa e përgatitur sekretariati për çështje komunale edhe pa u konsultuar me ato grupet e interesit. Bin dakord me grupet e interesit mënyrën se si, edhe në çfarë orari, edhe atë përfundim ne këtu e votojmë gjithë. Domthonë iniciativa mbet përsëri iniciativë e socialdemokratëve, por përfundimi kur merren vesh me grupet e interesit, atëherë ne gjithë këtu ta votojmë gjithë bashkë. Tani edhe unë mendoj ashtu që duhet shkoj, duhet të kjo në taqë me parë, po ju së mbledhut, a votohet, a zvotohet, vendosin së bashku. Kjo duhet të shkojnë sekretarit për vëmëndëri komunale, si përfundim, po më thëtë sekretarit tu, si përfundim i kuvendit për pregaditin, për pregadit për atë, edhe e bjenë këtu, na votojmë. A shtu shkojnë kjo punë? A jena të akor shtu? E, shumë drejt. Shumë drejt. Faleminderit. Edhe unë do të angazhohem zotri social-demokrat me sekretarin për vëmëndri komunale që sa ma parë me anë kuvend kja, ti eshe sigur. Urna. Në lidhe me këtë datën, dhe më thanë, i pari 10 ose pari 11, aty nuk ka asnjë farë problemit. Unë jam dakord e kam thanë për para. Kja data 30 mars ose 31 mars i zisa ditë katësh marsit, a jam baje se ishte se mundet mu shtyrë deri me 30 prill, se unë sa di unë e shetris ma atë përse tani u shkajnë i këtu gati për gjithë nga shetris atje se s'du me ullë kërkëm aty asë një objekt deri tësh sa di une, jam baje 63 vjesh ala asë kërkush nuk a qilë objektin me një prill. Alea dheri tësh, në që se kaj me qilë dheri tësh, atësirë kaj mu marrë vesh më afarista, ere atë datë këna mi shtyrë për një muj mrapa, nuk ka asifar problemit nuk ka. Më thanë, në që se afaristet janë tanë për me qilë objektet me një mars të qilin, i shala i qilin tanë objekta, ale unë jam mendimi se datë optimale për këtë gjarë që këna propozu, na ishtë 30 pridhë. Aty asin farë problemet nuk ka. Falimdejt, zotri shëllëtar. Tani, se përkëk sa e pike dhe më thonë shkom që sekretar për vëmëndri komunale kam më angazhu alonë me pregadit dhe me prunë kovend këtë. Nina marrë vesh për atë kozjatjen edhe tani ecim në piken e fundit. Unë po a njëhe që një pik dhe më thonë kemi shkarkimin e sekretarit kovendit edhe emrimin e sekretarit të ri të kuvendit të komunës e Ulqinit.
Tani, kemi, para duhet bëjmë shkarkimin, mandena kemi ledzu dhe biografin e sekretarit të ri. Jemi për shkarkimin e sekretarit të kuvendit, shkomi në vota. Kush është pro? Po s'kena që më zjatë më më rëbur, në këna folë për këtë punë. A të më tonë fjallin të me folë? Po, po, ja, urna, falë, urna, këtë fjallin, këtë drejtë, falë, ta se zda me folë. Urna, këtë fjallin, falë, kërkaj falje, ja, kam mëndu që zda me folë, ti të më rëbur. Urna, urna, po si jo. Falem delit. Të ndëruar e këshiltare dhe këshiltar, të ndëruar të pranishëm, të ndërruar qytetar që na përcjellin. Atëherë pasi që është vonë dhe nuk do ta zgjas, por më lejoni që së pari të falenderoj secilin këshilltar për bashkëpunimin e shkëlqyer që kemi pasur në këto vite sa kam ushtruar funksionin e sekretarit të kuvendit. Dhe duhet të siguroj që respekti im për ju do të mbetet po ai pavarësisht votimit të sotëm. Duhet ju rikujtoj që së bashku shënojmë më shumë se 25 kolegjume të evidentuara, 17 thirrje të kuvendit të konvertuara në 32 mbledhje, nga cilat kemi nxjerrur plot 167 vendime. Po i përmendi këto numra, sepse janë plot orë pune dhe nuk ekziston asnjë moment kur raportet tona njerëzore profesionale dhe kolegiale nuk kanë qenë në nivelin e duhur. Po ashtu, duhet të falenderoj shërbimin e kuvendit, ato kolegë që sot janë, por ato të cilët padrejtisht mungojnë, për ndihmën, profesionalizmin dhe vullnetin e pashoq për të ngritur nivelin e këti shërbimi në nivelin më të lartë në shërbim të këshilltarëve dhe publikut. Ju jam mirënjohës sepse ma keni bërë punën më të lehtë. Sot është seanca pare kryetarit të ri të kuvendit, për mua seanca e fundit. Unë e di që në fillim se sekretar në këtë kuvend jam propozuar prej partisë politike, prej jush, por asnjëherë gjatë ushtrimit të funksionit të sekretarit nuk kam bërë politik, por jam treguar i paanshëm dhe profesional, sa kam mundur normal, ashtu si që kërkon këj pozicion, e ju këte e dini më së miri. Tani nuk duhet i diskutoj dhe së tërë diskutoj arsyet e shkarkimit, sepse besoj që ju diskutuan mjaft, besoj që edhe ju i pranuat, e pranoj dhe propozuesi, që kur gja ti s'ki bo keq, ti e djal i mirë, por njëherë duhet me të shkarku. Gjithë se si, pa marë parasysh, unë edhe njëherë ju falenderoj të gjithve, ndërsa sekretarin e arshëm kolegun Besart Resulani, të cilin e njohë dhe personalisht dhe kam fjalet më të mira për te, e përgëzoj për detyren e reje dhe i dëshiroj suksese në punë. Faleminderit. Zotëri sekretarit falenderoj. Falenderoj. Edhe unë kam, dhe shpakullutën, unë kam fjallët më të mire për ju, s'kam kur farë vrejtje, 15 ditë kemi punu së bashku, kemi bashkëpunu, ne njëhmi jemi dhe vendas, njëhmi kohë e kohë, por kja është politika, më vjen mirë që je tregu shumë i qetë, nuk je tregu arroganë si ka njerë që tregojnë, ty të falenderoj për tolerancën edhe për qëndrimin tanë shumë dhe një tazë. Falenderoj dhe njëherë, nuk ka që me marrë fjallë mo, Ilir, nuk ka, ja. Po që ka da me marrë fjallë mo? Tu ishtë urna. Aja fjallë a fundit e të sekretarit? Po mirë, hajtë. Të ndërruar këshiltarë dhe këshiltarë, të ndërruar qytetarë të Ulqinit, atëherë unë po i kyqem kësaj këti debati, sepse kërë ka marrë dhe në këtë pozicionin e kryetarit, gati 3 vjetë më parë, qëllimi im ka qenë për të profesionalizuar maksimalisht kuvendin, për të marë praktikat më të mira dhe për gjithë njerëzit më të mira, ashtu si që thonë kam punuar tërë kohën.
kam propozuar një person i cili rallë si askush në komunën e Ulqinit, ka dy rekomandime nga dy profesora eminent të universitetit të vetë, cilët e kanë mbajt mend, cilët e kanë mbajt mend edhe Luis Krelin nga universiteti, dhe kanë thënë merre, ky është ai. Dhe ka qenë një akt i mirë dhe i bukur për të bashkëpunuar me te, me këtë person i cili gjithmonë do thotë drejtsinë e shikon ashtu siç duhet dhe drejtsinë e ka në shpirt, dhe cilët edhe më parë janë bërë pa drejtësitë. Duhet ju kujtoj edhe më vjen shumë keq që sonte nuk është kryetari i komunës këtu, sepse kryetari i komunës aktual së bashku me sekretarin dhe me një ish këshilltar tonin Arianin, kanë qenë ata cilët kanë qenë në shënjestrin e parë të emërimit në vitin 2016, kur inspekcioni ka ardhur dhe ka parë që këta nuk i kanë kushtet e tjerë i kanë apo si kanë, edhe ka qenë personi vetëm i cili ka thënë fali, unë tërhiqem edhe është tërheq. Është bërë një padrejt, gjithë tjerët nuk janë tërheq. Edhe unë do kisha shumë të personale tani për të ndëgjuar dhe kryetarin e komunës se çka mendon për këtë punë. E falenderoj edhe këshillin për emërime dhe për zgjedhje, i cili në mënyrë profesionale i kanë ndej asaj që thot ligji. Dhe ligji thot që janë kushtet e përcaktuara se kur mund shkarkohet sekretari. Unë nuk di se ka bërë këtë çun ndonjë shkelje dhe nuk di se është evidentuar ndonjë proces disiplinor kundër këtij çunit. Ky është ai çuni i cili din, do thot, për të dhënë zgjidhje ose mana, siç thonë në Ulqin, shumë çkaje në drejtësi. Ky është ai që i ka dhënë konstruktit ligjor të mbrojtjes së pronave të komunës në shasë të kala. Ky është ky person etj. Edhe mos ju flasë, thot, për atë numrin e vendimeve edhe ligjeve që i ka filtruar, edhe çdo sukses që ka qenë i kuvendit ka qenë faktikisht sukses i ti. Në këtë rast dua edhe një herë të tërheq vëmëretjen propozuesit të këti vendimi. Ju këshilltar votoni si të doni, neve nuk do votoni, ne do dalim jashtë, por ju mund votoni si të doni, jeni të mbrojtur nga ligji për votën dhe fjallën e dhënë. Po propozuesi nuk është mbrojtur për propozimin e vetë që ka bërë. Dhe prandaj unë propozoj që e para punës kryetari leta tërheq këtë pikë të rinë ditës, kurse ju shqiptar, nëse nuk e tërheq, të votoni kundër. Ju falënderit dhe të tregoni dinjitet, të tregoni profesionalizëm, sepse nëse neve nuk marrim praksat më të mira që kanë bërë vaki në tërmalin e zi, ligji ka para parë kështu. Sekretari emërohet për 5 vjetë, kryetari emërohet për 4, qëllimisht, është e çështje praktike, nuk është se vinë ta njëri për tjetrin për të garantuar kontinuitet. Kjo është shpirti i ligjit për qeverisjen lokale. Pra është person ekspert, është person i cili do thotë duhet ta vazhdoj këtë punë dhe ju ftoj që ti një herë e mirë ti vendosim pik asaj filozofisë vjetër, ush si gjithkohsh të shkarkova, e festoj ky, e festoj ai. Nuk feston Ulqini ku shkarkohet personi që ka rekomandimin nga profesorët më eminent të Kosovës së drejtësisë. Ju falënderit. Kena kështu, kena propozimin për shkarkimin e sekretarit të kuvendit komunës e Ulqinit. Ju lutem kush është pro? Një vetëm një intervencë. Lutë shërbimin e kuvendit bëjnë numërimin e votave. Po mora burë 17, se është do sesion në faktë këtë kajfalje. Sesion 17. Kusimë? 4 vetë. 4 vetë.
Kush nuk ka votu, nuk ka problem, për mu si të dëni. Njenat për mbajt, vrit. Dëgjoni. Edhe një herë dhe japim funksë e punë. Kush është për shkarkimin? Shkry puna, nuk ka lënë shkry puna, si kam bjo me djali. Kush është për shkarkimin e sekretarit të kuvendit? Qoni dorë nalë. Kush dënë, mësë qoni. Sa? Ka kalu. Atëhere, kush është kunder për të krye procedurën si duhet? Kush është kunder? Një. Kush është i përmbajtur? Një. Jetan. Dë. Atëhere, une ju... Thank you.